Të nderuar deputet, zonja dhe zotri, i nderuar kryeministër, i nderuar ministër i punëve të brendshme që jeni në sallë, shpresoj që edhe ministra tjerë do të vinë për të marrë pjesë në seancë. Fillojmë me rënien e ditës. Kemi pas 3 pikat e papërfunduara, janë çështje votimi. Akoma nuk kemi kvorumin e duhur, prandaj po futemi direkt drejt për së drejti në rënien e ditës që ka të bëjë me interpelancën e kryeministrit të Republikës së Kosovës, zotit Ramush Haradinaj, sipas kërkesës e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje në lidhje me korrupsionin dhe krimin e organizuar në institucionet dhe zyrtarët e lartë të Republikës së Kosovës. Grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje ka parashtruar kërkesë për ta ftuar në interpelancë kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj lidhur me korrupsionin dhe krimin e organizuar në institucionet dhe zyrtarët e lartë të Republikës së Kosovës. Ju njoftoj që në baza rregullore së Kuvendit, interpelanca mund të zgjasë deri në 3 orë dhe të tjerat i dini të gjithë, sepse se kemi për herë të parë këtë çështje, mos t'i përsëris, mos t'i lexoj rregullat. Ftoj zonin Pacolli nga grupi parlamentar i lëvizjes vetëvendosje si propozues i interpelancës ta merr fjalën. A është zonja Pacolli këtu? Kush do flasë në emën të... A vjen? Rregull. Regjia, fjalën zonjës Pacolli. Të nderuar qytetarë të Republikës, të nderuar deputet. Prova më e sigurt që dëshmon se kjo qeveri nuk ka interes të luftoj korrupsionin është tentimi për ta fshehur atë. Në muajin mars të këtij viti në konferencën e organizuar për shtyp nga lëvizja vetëvendosje së bashku me deputetin Albulina Haxhiu, patëm prezantuar të gjeturat e raportit për cilin e kemi thirrur këtë interpelancë. Pasi që kërkesa jonë për qasje në dokumentet që posedonte qeveria u shpërfill, pra ne u detyruam që përmes rrugëve alternative të gjenim me raportin. Të shpejta ishin rekomandimet e kryeministrit përmes këshilltarit të tij dhe të ministra përgjegjës, të cilët patën deklaruar se nuk ekziston një raport i tillë, por kur nuk mund të mohonin ekzistimin e raportit, ata filluan të minimizonin rëndësinë e tij. E gjithë tendenca për ta fshehur e pastaj për ta minimizuar rëndësinë e këtij raporti u bë për të mbuluar gjendjen alarmuese në sistemin e drejtësisë. Ky nuk është një raport i thjeshtë siç tentuan ta paraqesin, përkundrazi është raport shumë i rëndësishëm. Raporti fokusohet në vlerësimin e gjendjes në kapacitetin e sistemit të drejtësisë, në luftimin e korrupsionit të nivelit të lartë, krimit të organizuar, shpëlarjes së parave dhe përfshirjen duke përfshirë gjithë procedurën penale nga fillimi i hetimit deri tek vendimi i plotfuqishëm. Ekspertët e pavarur evropian që bën vlerësimin u caktuan nga Komisioni i Bashkimit Evropian, konkretisht nga zyra Komisionit për Drejtësi dhe Punë të Brendshme, i cili i kishte pajisur edhe me dokumente shtesë në mënyrë që analiza të jetë sa më e saktë. Qysh në fillim të raportit, ekspertët konstatojnë mungesën e vullnetit për zbatimin e ligjit në Kosovë dhe mungesën e kapaciteteve institucionale dhe të përgatitjes profesionale, por mbi gjitha vënë pa ndërhyrjet politike dhe mungesën e pavarësisë së gjyqësorit për të luftuar korrupsionin në nivelin e lartë, konfiskimin e të ardhurave nga krimi dhe shpëlarjen e parave.
Por më keq, raporti thekson se konfiskimi të ardhurave nga krimi nuk është as objektive sistemit tonë të qeverisë, të drejtësisë. Pra nuk ka as bazë ligjore për konfiskimin e veprave penale dhe as mekanizma që do të zbatonin atë. Sa i përket konfiskimit të pasurisë së fituar nga krimi, ne jemi në pikën 0, pavarësisht se çfarë thot kryeministri dhe ministrat e tij. Ligji për konfiskimin është vlerësuar jo adekuat dhe nuk mbështet zbatimin e konfiskimit të zgjeruar, si dhe konfiskimin e bazuar në vlerë dhe në mungesë të dënimit. Në fakt, ligji aktual pamundson zbatimin e kompetencave të shtuara të konfiskimit, si dhe nuk rezulton me dënim. Për ta kuptuar më mirë problemet dhe mangësitë e sistemit të drejtësisë nga faza fillestare e deri tek faza finale, raporti vën pa shqetësime serioze, të cilat paraqiten qysh në fazën fillestare të hetimit, të cilat edhe i paraprim procedurës penale. E këtu policia është organi primar i cili mbledh provat dhe informatat hetuese me qëllim të përcaktimit nëse ekziston dyshimi i arsyeshëm. Ky raport ngrit shqetësime të forta sa i përket autonomisë së prokurorit dhe ndërhyrjeve politike për të pushuar kallëzime penale të policisë, para inicimit të hetimeve dhe për të përfunduar hetimet pas inicimit të tyre. Fillimisht raporti vën pa mungesën e afatit se kur duhet të përfundojnë veprimet fillestare në mënyrë që të inicohen procedurat penale. Por më shqetësuese mbetet se edhe atëherë kur fillon procedura penale me akt vendim për fillimin e hetimit të lëshuar nga prokurori, zyrtarët përgjegjës për kryerjen e hetimeve mbeten të varur në aspektin funksional nga hierarkia e policisë. Kjo ndikon negativisht në punën e prokurorit, pasi që hetuesit policor mund të marrin urdhra kundërthënës nga epruret e tyre. Urdhëri i dhënë nga prokurori për të thelluar hetimin mund të pengohet nga vetë hetuesit policor, sepse sistemi aktual nuk përmban dispozita të qarta penale me qëllim të trajtimit të hetuesve që nuk i binden ose veprojnë në kundërshtim me urdhët të dhënë nga prokurori, i cili është edhe përgjegjës i hetimit. Raporti thekson se nuk ka interesim të bëhet zgjerimi i rasteve edhe atëherë kur ka mundësi dhe kushte për zgjerim të hetimit. Sipas procedurave të rregullta me ligj, policia është e detyruar që brenda 24 orëve të dorëzojë raport policor prokurorit të shtetit. Por sipas të gjeturave, policia e Kosovës, saktësisht departamenti i hetimeve, i cili trajton rreth 2000 raste në vit, 20% të rasteve nuk regjistrohen në sistemin e policisë dhe si rezultat nuk referohen fare në prokuri me arsjetimin se ka mungesë të dyshimeve të arsyeshme. Vlerësimi i dyshimit të arsyeshëm i përket vetëm policisë, e këtu qëndron problemi. Statistika që ofruan ekspertëve rreth hetimeve, të filluara dhe aktakuzave të ngritura ishin të mangëta. Në raport theksohet se nuk ishte e mundur të konstatojë sa hetime zyrtare ishin nisur dhe në çfarë faze janë. Raporti thekson se nuk ka gatishmëri të mjaftueshme për të ndërtuar raste solide për të hetuar kërret e organizatës kriminale. Nga prezantimi i rasteve të cilat i kanë studiuar, autorët e raportit konkludojnë se hetimet në Kosovë kryesisht përqendrohen vetëm në nivelin e ulët të organizatës. Rastet mbahen mjaft të thjeshta dhe nuk është treguar asnjë përpjekje për të hetuar kokat e vërteta të organizatave kriminale. Dhe kjo është shumë e qartë, se përderisa prokurori varet nga epruret e policisë, hetimet e rasteve të nivelit të lartë të korrupsionit dhe të krimit të organizuar, si dhe konfiskimi i pasurisë së fituar nga krimi, nuk do ndodh pasi që pengohen qysh në fillim nga ndërhyrjet e paligjshme të kokave të krimit dhe nga zyrtar të lartë publik. Të mos harrojmë këtu edhe lidhjen e ngushtë të presidentit dhe të kryeministrit me kryeprokurorin e shtetit dhe me drejtorin e policisë dhe me prorët tjerë në polici. Pra, kjo mungesë gatishmërie për të hetuar pasurinë e krijuar nga krimi nuk është e rastësishme, sepse një sistem i pavarur dhe efikas do të hetonte edhe shefat e krimit, ish funksionar dhe funksionar të lartë të kësaj qeverie që kanë krijuar pasuri marramendse nga krimi dhe nga zhvatja që i kanë bërë këtij vendi. Siç duket, ndikimet nuk përfundojnë këtu, por edhe më shqetësuese mbetet mungesa pavarësisë së gjyqësorit, veçanërisht kur ka të bëjë me luftimin e korrupsionit në nivelin e lartë. Gjatë intervistave me gjyqtar është kuptuar se gjyqtarët në të shumtën e rasteve punojnë në presion, kanë pasur ndërhyrje politike, ngacmime
në media cilat janë jashtëzakonisht të ndikuara politikisht dhe kërcënime për të ndikuar në punën e tyre. Gjyqësori konsiderohet jetë jo profesional, jo efikas, pasiv dhe mbi gjitha indikuar politikisht dhe i korruptuar. Raporti thekson se nuk mund të ketë luftë efikase dhe të suksesshme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit pa institucione të besueshme dhe me personel profesional të plotë dhe të pavarur. Rekomandohet që prioriteti kryesor të jetë luftimi i korrupsionit brenda institucioneve të drejtësisë, sidomos luftimin e korrupsionit në gjyqësor. Prokuroria speciale, e cila duhet të jetë organ plotësisht i pavarur, nuk kanë pavarësi të plotë. Mbikëqyrët nga prokurori i shtetit, i cili është indikuar nga politika dhe i cili ndërhyn direkt në hetimet konkrete pas një kufizim ligjor dhe paraqet diskrecion arbitrar të kryeprokurorit të shtetit dhe pengesë serioze në punën dhe rezultatet e prokurorisë speciale. Tutje, mungesa e mbrojtjes së dëshmitarëve mbetet shqetësuese. Ushtrimi i ndikimit dhe presioni politik mbi ta bën që dëshmitarët të ndryshojnë deklaratat të dhëna në gjykata ose të deklarojnë humbjen e kujtesës. Veprime të tilla tashmë janë bërë fenomen. Kryeministër, ky raport dhe raporti për vendin paraqet qartë se është pikërisht kjo qeveri dhe qeveritë e mëpashme që kanë degraduar sistemin e drejtësisë. Pra nga ju shihet se nuk ka as vullnet dhe as guxim për të ndryshuar këtë gjendje. Kjo dëshmohet nga gjendja e rëndë në të cilën gjendet Telekomi Kosovës dhe afera me The Mobile që ju jeni të njohur e dini për këtë aferë. Afera të cila po flitet për 8 milion euro, pra kjo ende nuk është bërë publike për rrugën e Gjilanit dhe këtu kërkohet ndërhyrja prokurorisë. Ndërtimet ilegale që po ndodhen dhe shpronësimet që po ju bëni uzurpatorëve. Presioni që bët mbi gjykatën kushtetuese në rastin e shqyrtimit të vendimit për rritjen e pagave të zyrtarëve të lartë publik, përfshirë edhe pagën tënde, kryeministër. Vendosjen e Niazi Thaqit në krye të Kekut, mos shkarkimin e ministrave Besim Beqaj dhe Palekaj që tashmë kanë akta akuzë të ngritur, e sidomos për vendimin që marrët për t'i paguar Behtelit 53 milion euro pa kërkuar fare përgjegjësi. Përderisa ne nuk kemi barna esenciale në spitalet tona dhe shumë qytetarë po jetojnë në varfëritë ekstreme dhe nuk kemi asgjë të mjaftueshme për fëmijët e këtij vendi. Prandaj, nëse nuk mund ta fredosh veten dhe këtë qeveri nga ndërhyrje dhe çështjet që u përkasin institucioneve të drejtësisë, vendimin më të mirë që mund ta marrësh për këtë vend dhe për qytetarët të këtij vendit është të dorëheqësh, kryeministër. Faleminderit. Faleminderit. Radha është kryeministrit të Kosovës, zoti Ramosh Haradinaj. Zoti kryeministër, keni fjalën. Nderuar kryesuesi i Kuvendit, zoti Aliti, nderuar deputet, kolegë ministra, nderuar deputete Paçolli, u mundova me kuptue thelbin e kërkesës juaj, po ishte e shpërndame. Ju kishit një varg elementesh për mes cilave po e krijoni një pamje të caktuar ose po e prezantoni një pamje të caktuar dhe kam të vështirë me ju përcjell gjithë ato, po për me mujt me ju ndihmu, besoj shpejti do të kam një dokument që ky e do t'ju ndaj një nga një që ta keni edhe gjatë interpelancës muj me bashkëbisedu. Çka është ky dokument? Po ju shpjegoj ngadalë. Ky dokument është rezultati i punës të takimeve që janë quajt nivelit lartë të rendit dhe të ligjit. Këto takime kanë marrë pjesë doganat e Kosovës, policia e Kosovës, Këshilli Gjyqësor, Këshilli Prokuroral, Prokurori i Shtetit, Gjykata Supreme e Kosovës, Agjencia Antikorrupsion, edhe partnerët ndërkombëtar që trajtojnë temat e rendit dhe të ligjit. Ka ndodhur disa takime, por në 7 prej këtyre kanë raportu secili veç e veç, pra dogana, policia, Këshilli Gjyqësor, ai Prokuroral, Prokurori i Shtetit, Gjykata Supreme, Agjencia Antikorrupsion, për gjendjen në institucionin që përfaqësojnë, për vështirësitë edhe të arriturat ose sfidat që kanë, por veçanërisht në pikën 2, pra çka do të ndërmarrin ata që në afat caktuar kohor, problemet me cilat ballafaqohen me ushtru funksionet e veta
mendohet, dhe sfundi, cilat janë ato vështirësi të tyre, për cilat janë nevojshme edhe institucione tjera. Pra nuk mund t'i kalojnë vetë, pa përkrahjen e institucioneve tjera, qoftë parlamentit, qeverisë, qoftë ndërsjellë, pra policia, ose dogana pa policinë, ose anasjelltas. Dhe zoti kësaj, ne kemi përgatitur një dokument me këtë gjeturat e këtyre takimeve, dhe kesh nuk është për mos respekt, është vetëm gjuhën angleze. Arsyeja pse u bën gjuhën angleze është se ka qenë në kohën e aplikimit për liberalizim të vizave, edhe këtë dokument, 3 dokumenta tjerë, pra një position paper në rule of law, këtë dokument që është raport që do t'u jap shpejti, edhe pastaj një raport me dhëna precize, kur ka ardhe raportuesi Simon Mardy për me marrë gjendjen vend, ne i kemi furnizuar ata me materiale konkrete, me punën që ka bë kjo qeveri, pra qeveria që udhëheqi, në rend e ligj. Në këtë raport janë të gjitha dhënat, edhe nuk është raporti ndonjë organizate jo qeveritare, po është i ndërtuar nga pjesëmarrësit në takim, janë dhënat e tyre, dhe është i përkrahur pra nga USAID-i edhe IAR, Agencioni Evropian, i rindërtimit pra organizata që i ka marrë pjesë, por këtu ka qenë edhe ULEX dhe mekanizma tjerë. Pse po e përmeni këtë dokument? Për faktin se prioritet në atë kohë me njëherë, kishim me paraqit gjendjen në rend e ligj në Kosovë, sfidat edhe punë që do t'i kryejmë. Ju siguroj që ky dokument nuk o bo me mashtru e bejen, as me mashtru opinionin e mbrëmshëm, është ndoshta pasqyra më reale që mu i përshkruhet gjendja në vend. Gjendja në rend e ligj nuk është e kënaqshme në Kosovë, edhe gjendja në rend e ligj është sfidë për Kosovën, veçanërisht luftimi i llojeve të ndryshme të krimit dhe korrupsionit. Rezultati kësaj fokusimi ka shku kryesisht me ndihmue institucioneve të rendit të ligjit, pra gjithë atyre që u çeken, që t'i ushtrojnë funksionet e veta në bazë të mandatit kushtetues ligjor, që ta rifitojnë, po e quajnë tanësi fuqinë e tyre kushtetuese ligjore të veprojnë të pandikuar edhe të papenguar nga askush. Për me mujt me siguru një veprim të tillë, ashtu si po flas, jemi kujdes po ashtu për përkrahjen financiare buxhetore, për përkrahjen personel dhe për gjitha kërkesat që i kanë rezultuar. Mund t'ju them pra se dinamika ose treguesi i asaj që po ndodhet sot në rend e ligj dallon nga kohrat e mëhershme. Nuk them se Kosova i ka zgjedhur problemet e korrupsionit, nuk them se ne mund të mburremi para vendeve tjera, por në raport me gjendjen e marrëne dhe atë që ka ndodhur në këtë kohë është bëhet fjalë për një Kosovë tjetër, nuk është e njëjta. Ju ndëgjova për disa tema që thatë veç e veç që i çekim, ne kemi pasë rastin, do të kemi rastin me fol ndaras, si për PTK-n, si ndonjëherë për pagesën, për Bektelen, kanë si për tema tjera, por nëse muj me mbet në materialet që kem para vetës, veç muj me ju siguru që për shembull disa dhëna nga dogana, për shembull dogana, ka bë 443 kallëzime penale, edhe me dyshimin për dëmet e shkaktuar në 22.4 milion euro. Janë konfiskuar mira me vlerë për 2.5 milion euro që dyshohet që janë fituar për vepra penale nga dogana. Janë inicu 49 raste të reja, 55 kallëzime penale, 82 kallëzime individuale që kanë rezultuar me konfiskim për 15.2 milion euro pasuri. Te policia, për shembull, është një rritje prej 10.75 persona të arrestuar, rritje prej 65.15 konfiskimit narkotikëve, ulje prej 6.76 vjedhje të rënda, ulje prej 4.9 aksidenteve, 438 vepra të hetuara të krimeve ekonomike dhe korrupsionit, pra që po ndodhen, që po hetohen, 161 raste të hetuara kundër krimit ekonomik, 166 për keqpërdorimet e tyre zyrtare, 111 kundër pronës, non operacione, thot policorë, 20 plan operacionale, 91 arrestuar, 370 kallëzime penale, 7 grupe të shkatruara të krimit organizuar. Gjitha këto, edhe është një listë e madhe këtyre dhënave, janë reale, nuk janë rënë, mund t'i dëgjoni, vetëm se kem bërë një PR të vazhdueshëm, me tregu çka po bëjmë, se ajo është detyrë që duhet kryhet. Një luftë jo është shpall narkotikëve nëpër shkolla, rrjeteve të haraqit e të fajdeve për cilat shpesh është fol, po nuk është ndërmarrë punë, edhe shumica e këtyre mekanizmave kriminal, hera po që po hojmë publik, janë sot në vështirësi të funksionimit, ose në pamundësi të funksionimit. Pse? Sepse kjo qeveri ka marrë seriozisht luftën kundër krimit,
kundër korrupsionit edhe kundër keqpërdorime që ndo nivel. Unë po ndale me kaq, nëse kam këtë raportin do të jap nga një kopje, nuk dija kam ri me pru regjia, se keni marrë ta. Edhe pashtu jam i hapun për shpjegimet ma teme. Ju faleminderit. Faleminderit, zoti kryeministër. Po vazhdojmë me diskutimet e deputetëve, respektivisht grupe parlamentare, sipas radhës grupi parlamentari LDK-s, zoti Zemaj, po më duket është paraqiti pari, se dhja ka fjalën. Zoti Zemaj. Faleminderit, kryesues, kolegë deputet. Një dekadë nga shpallja e pavarësisë së saj, Kosova vazhdon të ketë vështirësi që të bëhet një shtet funksional. Krimi dhe korrupsioni, sidomos krimi organizuar, janë dhe mbeten kërcënim për shtetin e së drejtës dhe sundimin e ligjit në Republikën e Kosovës. Zhvillimet e Kosovës si një shtet funksional vazhdojnë të jenë të breshta, sidomos pas ardhes së kësaj qeverie të koalicionit. Sistemi gjyqësor i Kosovës është larg nga përqimi i kërkesave të BE-s për të dhënë fund mosndëshkimit të korrupsionit ndaj profilit të lartë dhe nxjerrjes së rezultateve në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit në tërësi. Me gjithë plotësimin e shumicës së kushteve të përcaktuar nga BE-ja, lufta kundër korrupsionit ndaj profilit të lartë dhe konfiskimit efektiv të pasurisë së pashpjegueshme mbetet akoma një kriter i papërmbushur me prioritet të lartë dhe totalisht me mungesë të vullnetit të kësaj qeverie. Kosova vazhdon të demonstrojë rezultate të dobta në luftën kundër korrupsionit, në veçanti në rastet që ndërlidhen me profilin e zyrtarëve të lartë publik. Raporti për vendin për Kosovën konsideron se Kosova ndodhet në fazën fillestare akoma në luftën kundër korrupsionit në përgjithësi me një progres të kufizuar. Prandaj vullneti i fuqishëm politik është i nevojshëm për të ndaluar këtë fenomen në mënyrë të duhur, i shoqëruar edhe me një qasje gjithëpërfshirëse dhe strategjike që ofron rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit. Qeveria Haradinaj e përbërë me Kadri Veselin dhe Kupolën Hashim Thaqin ban një rekord të zinë këtë drejtim. Sikur asnjë qeveri tjetër e pas luftës, shumë zyrtarë të saj të lartë, ministra, zavens ministra, zyrtar publik janë nën akuza publike nga prokuria speciale dhe nga prokurit tjera themelore. Andaj hetimet e korrupsionit të profilet të lartë mbesin të rralla dhe deri me tani nuk kanë rezultate në dënime përfundimtare. Gjithashtu bashkëpunimi në mes të policisë dhe prokurisë duhet të forcohet me anë të hetimeve të përbashkëta në rastet e korrupsionit të profilit të lartë, ajo dhe që është kërkesë e jona edhe e BE-s. Luftimi i kësaj dukurie mbetet një prej detyrave kryesore që do duhet të ishte prioritet për qeverinë dhe institucionet e drejtësisë. Edhe vlerësimet për shkallën e lartë të korrupsionit kanë ndikuar që Komisioni Evropian, edhe ato raportet që u përmenden nga kolega paraprake, që duhet ta vëmë në luftimin e kësaj dukurie në top prioritet të Kosovës dhe në lidhje me të fuqishme për procesin e liberalizimit të vizave. Tenderet dhe prokurimi publik konsiderohen dhe mbeten si problemi vazhdueshëm në angazhimin për luftimin e korrupsionit, sidomos atë të nivelit të lartë dhe këto që numërohen skandalët e vazhdueshme të kësaj qeverie të koalicionit. Korrupsioni në këtë nivel në sektorin e shëndetësisë, të arsimit, prap ndërlidhet me mungesën e vullnetit të politik dhe mbetet vetëm në nivel të deklaratave dhe shifrave inekzistente pa ndonjë rezultat konkret dhe pa impakt në luftimin e saj. Keni pa nga deklaratat e fundit, nga 32 rastet e listuara për target të liberalizimit të viza, 6 nga ato janë me aktgjykim lirues. Dhe kjo tregon edhe logjikën edhe funksionimin e sistemit tonë të drejtësisë dhe atë që ne e thojmë ndikimin e politikës së drejt për drejt në luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit, sidomos që llogaritet si pjesë e saj. Pasojat e këtij fenomeni janë tragjike për arsye se ato ndikojnë në shërbime të cilësisë më të ulët dhe rrjedhimisht në presion dhe stres në shoqëri, që po rezulton që qytetarët të dalin jashtë shtetit dhe problemi kryesor qëndron tek institucionet e larta shtetërore, tek të cilat interesi privat mbizotron në ato publik. Sipas një hulumtimi të bërë nga oda ekonomike amerikane, në Kosovë del se 85% e bizneset të anketuara nuk kanë raportuar korrupsionin nga Afrika për hakmarrje. Kjo është logjika, kjo është gjendja, këto janë rezultatet dhe numri i
i tyre është në rritje, nuk është në zbritje, qoftë përmes nepotizmit, qoftë përmes përzgjedhjes së njerëzve, individëve në pozita, struktura, të cilat ndërlidhen drejt për drejt me tenderomanin dhe luftimin dhe mos luftimin e dukurive negative në vend. Andaj, për fund, është tragjike për vendin, qytetarët e Kosovës dhe integrimin e Kosovës në familjen evropiane me këtë qeveri, me skandalet e vazhdueshme të njëpasnjëshme që kupola asaj ishte skandali i pardjeshëm, tentimi për zhvatje të buxhetit të Kosovës të taksave për 53 milion që do duhej jo vetëm të ishte vënien dorë në kokë e të gjithë neve, e qytetarëve, e institucioneve, por të gjithë atyre që tentojnë dhe vazhdojnë ta zhvatin buxhetin e Republikës së Kosovës pa asnjë dyshim dhe pa asnjë frikë nga drejtësia, sepse ajo që po shihet drejtësia tash është e centralizuar, e kapur, e frikshme nga ky koalicion qeveris. Faleminderit shumë. Faleminderit, zotja Adem Mikullovci ka fjalën. Fal, zotja Adem, se u habita. Zotja Hajdar Beqa ka fjalën. Se zban, po dalë. Qëta është ban? Ma mirë se... Faleminderit shumë nën kryetar, i nderuar kryeministër, zoti Haradinaj, të nderuar ministra, të nderuar deputet, nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Tema të cilën sot po diskutojmë është njën prej temave që më shumë të diskutohet, po edhe i preokupon qytetarët e vendit dhe është një sfidë që në vazhdimsi i ka preokupuar dhe institucionet e vendit në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar. Që nga pas lufta, deri me tani vendi ynë ka kaluar në fazat e ndryshme të zhvillimit politik, ndërsa lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar e ka karakterizuar vendin për gjatë kësaj periudhe si një ndër sfidat kryesore të shtetëndërtimit. Edhe tani pas publikimit raportit të progresit apo raportit për vendit nga Komisioni Evropian, vendi ynë vlerësohet po aq sa ka bërë në drejtim të adresimit të gjetra nga raporti paraprak, do të thotë nga raporti i vitit 2016. Por pyetja që mund të shtrojmë sot për të diskutuar është nëse të gjitha mekanizmat apo institucionet që kemi krijuar e ndërtuar janë duke arritur të kryejnë punën e tyre dhe a kemi një pasqyrë të qartë të shkaqeve të cilat potencialisht pamundsojnë që këto institucione ta kryejnë në masën e duhur detyrën dhe përgjegjësinë për të cilat janë edhe përgjegjëse. E para dua ta theksoj faktin që institucionet tona kanë punuar dhe po punojnë aktualisht në krijimin e kushteve dhe infrastrukturës së nevojshme ligjore si dhe zhvillimin e resurseve humane në ndërtimin dhe avancimin e nivelit të institucioneve të drejtësisë, por dhe të institucioneve tjera të cilat janë të lidhura direkt në luftimin e këtyre dukurive negative. Aspekt tjetër mjaft i rëndësishëm mbetet sigurimi i pavarësisë së punës së gjyqësorit edhe organeve drejtësisë dhe të rendit në përgjithësi, të gjithë jemi dëshmitar se si sistemi ynë i drejtësisë ka kuadrin ligjor, mund të thëmë lirisht, më të avancuarin në rajon, për sa i përket pavarësisë së punës së institucioneve të tij. Po vazhdojmë të krijojmë si institucione në vazhdimsi kushtet mjaftueshme financiare që punonësit e këtyre institucioneve të kenë motiv më të lartë në punën e tyre si dhe janë zhëruar kapacitetet profesionale në secilin institucion. Mirë po, ajo çfarë është me rëndësi, tani shohim edhe vullnet politik për avancimin e agjendës për reformë evropiane, në kuadër të secilës lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar zë një vend kyç. Por edhe në aspektin e rishikimit të drejtësisë apo kuadrit ligjor kundër korrupsion,
në të cilin vërtet mund të shpresojmë se qytetarët tonë të rrisin besimin dhe nivelin e kënaqshmërisë me sistemin gjyqësor dhe mekanizmat tjerë institucional dhe në funksionalizimin e institucioneve në përgjithësi në vendin tonë. Unë flas tash edhe i kom përcjell dhe ligjet cilat kanë ardhur nga qeveria e Republikës Kosovës, flasi edhe si komision në kuadër si antar i Komisionit për Legjislacion. Ministri i Drejtësisë, zoti Tahiri, është duke bërë një punë shumë të mirë në të cilin qeveria e Republikës Kosovës po dëshmon proaktive dhe në ballafaqësimin me të gjitha sfidat dhe të identifikuar në sistemin e drejtësisë. Nëse shohim projekt ligjet të cilat Ministria ka parapor në programin legislativ të qeverisë për këtë vit, dhe kjo nënkupton edhe objektiva të qarta për të avancuar në temat të shumta në fushën e drejtësisë. E veçmas në disa projekt ligje që kanë të bëjnë direkt me masat dhe veprimet për luftimin dhe parandalimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar në vendin tonë. Ne si deputet, do ishte mirë që të trajtojmë me prioritet këto projekt ligje, të cilat ndikojnë direkt në luftimin e krimit dhe korrupsionit, në mënyrë që të rrisim sigurinë juridike të qytetarëve tonë dhe të mundsojmë investitorët e jashtëm dhe investitorët e brendshëm që të investojnë në vendin tonë dhe ta luftojnë edhe papunësinë, se krahas luftimit korrupsionit dhe krimit organizuar si pikë zezë apo si preokupim për vendin tonë apo për qytetarët tonë është edhe krimi vendet të punëve. Gjitha këto konsideroj që lidhen edhe me institucione funksionale, po edhe me një infrastrukturë ligjore të avancuar i cili mundson jetë më të mirë për qytetarët. Të forcojmë institucionet përgjegjëse që të jenë të pavara në punën e tyre dhe të kemi zero tolerancë ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Kur thom zero tolerancë, kjo duhet të kuptohet që të kemi edhe me veprime, mos të mojmë vetëm fjalime, po të kemi mekanizma se gjithë ata të cilët janë përgjegjës në këtë vend, të cilët kanë pozita publike në këtë vend, duhet të përgjigjen dhe nëse ata bëjnë shkelje ligjore, duhet të kemi veprime konkrete e jo të kemi për shembull lond nëse është londa për një zyrtar, ndoshta të paktën kështu është një perceptim i qytetarëve, nëse ka të bëjë me zyrtar politik, pavarësisht e në pozita o opozit, konsiderojnë që nuk shkon sistemi efikas i drejtësisë, por për qytetarët shkon shpejt. Unë konsideroj se nëse ne shkelje, edhe tash me kuadrin ligjor që është i avancuar që po vjen, edhe me kodin penal, i cili i pamundson zyrtarëve të lartë nëse dënohen apo shkelin ligjin në vendin e punës për këto dukuri negative, 10 vite i pamundsohet të punojnë institucione. Andaj, unë konsideroj që ligji duhet të jetë më i shpejt kundër atyre që keshpërdorin detyrën zyrtare se sa ndoshta kundër atyre që ndoshta ka marrë një kerë drua atje apo ku me ditë çka. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike vazhdon të jetë i përkushtuar që të luftoj në çdo kohë këto dukuri negative, të ndihmoj institucionet e vendit për të luftuar këto dukuri negative që po e pengojnë zhvillimin e vendit në procesin integrues dhe që pengojnë kthimin e shpresë qytetarëve, sepse pa i goditur këto në vazhdimsi, atëherë qytetarëve nuk ju kthehet shpresë. Unë konsideroj se institucionet e Republikës Kosovës, se tha dhe kryeministri i Republikës Kosovës, janë rrugë të mirë, është një dinamike mirë, edhe andaj duhet të shkojmë me këto, jo vetëm me moto, po edhe me veprime zero tolerancë për ndaj krimit dhe korrupsionit në vendin tonë. Faleminderit. Faleminderit, zonja Pacolli ka fjalën në emër të grupit parlamentarëve të vendosur. Atëherë, kryeministër, ju po tentoni ta largoni theksin nga raporti cilin të kemi ftuar në këtë interpelancë. Pra, së pari deklarua se ky raport nuk ekziston dhe gënyet publikisht ju dhe ministrat e tu, pra Abelar Tahiri dhe Dhurata Hoxha, se ky raport nuk ekziston dhe ne po flisnim për diçka që s'ekzistonte dhe ju nuk e dinit. Ne të kemi thirrur në këtë interpelancë të shohim se çfarë ke ti për të thënë për raportin që kanë bërë gati ekspertët e BE-s. Pra, nuk është diskutimi për raportin cilin ju po sillni, tash raportin që keni
ka publiku qeveria, ka përgatitur qeveria, apo për raportin e progresit, por është në fjala për raportin cili është përgatitur nga ekspertët evropian, të deleguar nga Komisioni Evropian. Prandaj ne jemi të interesuar të dimë se çka mendon ti për raportin që ka publikuar BE dhe ti po insiston që të deklarojmë se që të diskutojmë se si ti po e sheh punën e qeverisë dhe jo si po e sheh Bashkimi Evropian. Prandaj pyetja ime do të ishte për ju kryeministër se BE në këtë vend, Bashkimi Evropian po thotë se në këtë vend nuk po luftohet korrupsioni dhe krimi organizuar dhe se nuk ka as qëllim dhe as vullnet për ta bërë një gjë të tillë, ju po thoni të kundërtën. Atëherë kryeministër më tregoni apo rreni ju apo po rren Bashkimi Evropian. Këtu duhet të përgjigjeni sepse ju po thoni gjëra që janë plotësisht kundër asaj që ka thënë Bashkimi Evropian. Faleminderit. Faleminderit, zoti kryeministër ka fjalën. Fjala rën prita që vjen dikur ka funi interpelancës po mas herë në fillim, ndoshta po rreni ju zonja Paçolli, se trejen ka flasin. Ju jeni në Nepal, qeveria një dhe BE-ja, pra nuk përjashtohet mundësia që edhe ju po rreni. Tjetra, nëse për dy po thuhet cili, edhe ju jeni Nepal në të rast, mundohet që po rreni ju. Pastaj po ju tregoj diçka tjetër, zonjë. Shiqani, unë e kom marrë detyrën në shtator vitit që shkoj. Jemi në qeshor ti viti. Unë po ju tregoj çka kom punu për ende ligj, në çka e bazoj këtë punë. Këtë material nuk e kom para pa mu shpërnda këtu, po e kem bë në respektim të marrëdhënieve tona me BE-n për erën agjendën evropiane të Kosovës dhe liberalizimin e vizave. Që ata evropian që po punoj unë me ta, nuk dija janë dy Evropa, nuk ma kanë dhënë këtë vlerësim që për din ti, për kundërzi ata për pak ditë na japin vlerësimin që Kosova është serioze, luftim të krimit e të korrupsionit dhe meriton liberalizimin e vizave. Edhe tregohet atër kush po rran, me gjas, ka me dalë që dikush aty të rëte ose ti po rrani. Faleminderit, në emër të grupit parlamentar PSD e ke shtyp me kartel të Aida Dërgutit. Okej, në rregull. Po shifja ku është Aida? Zonja Pantina e ka fjallë. Faleminderit nën kryetar, në fakt të gjithë interpelanca po bëhet rreth një raporti cilin ne nuk e kemi, do t'ishte më lehtë ndoshta edhe për ne, edhe për t'i dhënë komentet, vrejtjet, sugjerimet, por edhe diskutimin ton ta bazonim mbi atë raport, pasi që tema e kësaj interpelance po sillet rreth këtij raporti. Pasi nuk e kemi raportin, është vështirë tashti edhe të besojmë se kush po thot vërtetën këtu, kush ka të drejtë ose jo, por ajo çka dim edhe është e sigurt është se vendi ynë megjithatë ka probleme të theksuara me korrupsionin dhe luftën e pamjaftueshme kundër tij. Siç duket korrupsioni aq shpesh po përmendet si fjalë, është bërë pjesë e fjalorit tonë sa që krijohet përshtypja se është një ndër fjalët e para që edhe fëmijët sa po të fillojnë të flasin e mësojnë atën, pra ndër fjalët e para. Dhe unë nuk besoj se nuk ka mekanizma të mjaftueshëm në institucionet tona për ta luftuar korrupsionin. Unë po ashtu du të besoj se ka edhe njerëz që dinë dhe i kanë njohurit e nevojshme për ta luftuar dhe mbi të gjitha edhe për ta parandaluar korrupsionin. Problemi qëndron se nuk ka vullnet të mjaftueshëm në këtë shoqëri për ta luftuar dhe mbi të gjitha për ta parandaluar korrupsionin. Dhe përderisa ne nuk arrim një konsensus mbar shoqëror, se kjo është një keqe nga e cila mund të përfitoj një numër i vogël, ndonë se numër i vogël ata mund të përfitojnë shumë, humbësit janë shumë fish më të mëdhej dhe kanë shumë e shumë për të humbër. Pra ndaj nevojitet një konsensus shoqëror mbi të gjitha dhe në veçanti i institucioneve të thirrura për ta luftuar korrupsionin dhe krimin e organizuar, që ky duhet të jetë një synim yni. Dhe jo synim pse na kërkon BE-ja për liberalizim të vizave, por sepse kështu funksionon çdo shoqëri normale, çdo shoqëri
që ne marrim si shembull dhe duam të funksionojmë si të tilla. Grupi parlamentar i Partisë Socialdemokrate kemi organizuar edhe një debat në këtë kuvend lidhur me çfarë duhet bëjmë për ta luftuar korrupsionin, me theks të veçantë të ndërmarrim veprimet e nevojshme që sa më shpejt të marrim dritën e gjelbër që të udhtojmë në vendet e BE-s pa viza. Dhe është mirë që kuvendi pas një vot kundër ka miratuar ato rekomandime. Ne besojmë që edhe gjyqësorit i cilit i kemi bërë thirrje që të jetë më aktiv dhe më efikas në zgjidhjen e rasteve, në trajtimin e tyre që kanë të bëjnë me krimin e organizuar dhe korrupsionin, ta krye punën e vet. Por para kësaj ne kishim organizuar edhe një tryezë për të marrë edhe shqetësimet, por edhe rekomandimet e shoqërisë civile, përfaqësuesve të medjave, se çfarë duhet bëjmë për të luftuar korrupsionin. Dhe disa nga këto rekomandime i drejtohen qeverisë. Dhe pasi kryeministri është këtu, unë do doja që të vë theksin në këto rekomandime. E para është mos funksionimi i prokurimit elektronik për gjitha institucionet. Pro qeveria, çfarë duhet bëj është që të sigurohet që funksionon prokurimi elektronik, sepse problemi më i madh kur vije puna tek keqpërdorimi e rrjedhimisht tek korrupsioni është procesi i prokurimit. OSHP-ja ende nuk e ka bordin e kompletuar, aktualisht ka vetëm 3 nga 5 antar. Dhe bordet edhe të OSHP-s, por edhe të KRPP-s janë politike. Ka një marrëveshje mes institucionet tona, qeverisë dhe kuvendit dhe mbretërisë së bashkuar që këto borde të departizohen, por siç duket as kjo marrëveshje nuk është zbatuar si duhet dhe qeveria duhet të marrë masa që t'i departizoj bordet e këtyre ndërmarrjeve, si edhe nëse për asgjë tjetër si shenjë që është e interesuar ta luftojë korrupsionin. Vetëm 4 zyrtarë të prokurimit janë shkarkuar deri më tani, ndonse ka edhe kallëzime penale, besa edhe akta akuza të ngritura për rastet kur ka pasur korrupsion në procesin e prokurimit. Vetëm 5 kompani janë futur në listën e zezë, 6 institucione janë gjobitur me nga 20.000 euro, dhe për shkak se nuk i kanë respektuar procedurat e prokurimit. Dhe këtu dëmi është i dyfisht, sepse qytetarët 2 herë kanë psuar dhe edhe institucionet në fakt. Edhe për faktin se procedurat nuk janë respektuar, e rrjedhimisht këtu është favorizuar dikush që nuk i ka plotësuar kriteret, pra ka pas korrupsion, dhe për faktin tjetër se pastaj janë gjobitur institucionet dhe ne është dashur të paguajmë nga xhepi ynë. Sa i përket gjyqësorët është e vështirë që ne sot këtu të diskutojmë për punën e tyre, sepse ata duhet ta kenë nivelin e përgjegjësisë, sepse unë besoj që e ka nivelin e profesionalizmit, por të përgjegjësisë që këtë punë ta kryen për një mend. Pra këtij vendi i duhen prokuror dhe mbi gjitha gjykatës të përkushtuar, të cilët për ta vlen betimi se ligji është mbi të gjitha, për fat të keq që nuk ka ndodhur dhe gjyqësori ka shumë hapësirë për t'u kritikuar. Megjithatë, ne sot jemi këtu për të thirrur në përgjegjësi qeverinë dhe mendoj se qeveria duhet t'i bëj hapat e nevojshëm për të treguar gatishmërinë për luftimin e krimit dhe të korrupsionit. Dhe ndoshta një hap i mirë do t'ishte, ne nuk po kërkojmë dorëheqjen e kryeministrit tani, por po kërkojmë që të paktën filloj ta zvogëloj numrin e zëvendës ministrave, sepse përveç që është numër 8 i madh e nuk po bëjnë asgjë, mendoj se kjo do të ishte një shenjë e mirë që qeveria ka seriozisht edhe ta ruaj buxhetin, por edhe ta luftoj krimin dhe korrupsionin, se arsyet pse një pjesë e këtyre zëvendës ministra mbajnë ato pozita, unë nuk mendoj se janë për shkak të detyrave të mëdha që qeveria nuk mund t'i kryej, por për shkak të rehatimit të militantëve politik, e kjo është në vetvete edhe një formë e korrupsionit. Faleminderit. Faleminderit, zoti kryeministër e ka fjalën.
nderuar Sonja Pantina, një pjesë madhe të punës në rend dhe ligj, për ndëgjoj njerëz ku po thonë se kemi obligim ose përgjegjësi kushtetuese ose detyrë punë. Si qeverie e ndjej, unë personalisht e ndjej detyrën me e forcu rendin dhe ligjit, me i forcu institucionet e rendit dhe të ligjit, me i dhënë fuqinë, me i dhënë mandatin kushtetuese ligjor, mundësit operuese që me i kry punët e veta. Rezultati kësaj, edhe që është prioritet i kësaj qeverie, kemi orë tona pune me e kuptu një herë gjendjen që e kem në për sektor. Rezultati keq aty në orëve të punës, edhe jo punë dekorative për PR në eshter, e keni dhe këtë material pune që është me respektu, me ne e shine me kujdes që shini pse, nuk është bo as për këtë interpelancë, as për këtë qëllim, ka qëllim prezentimin e gjendje të një palë e Kosovës në rast. Jo për vetë vetën ne, na që i krymë punën, që na e kemë detyrë, po me adhon një palë tjetër. Dhe nëse shkoni në faqe 23, i gjoni sfidat, po nuk o marrë të me mshef gjendje në vend, as me e zbukuru fare. Po, ja për shembull me në identifikimin e sfidave, për doganat edhe shini listën e tyre sa janë. Me qëfar vështirësis, nëse e keni raportin, e gjoni në qëfar vështirësis janë doganat e Kosovës gjendja sotme. Një dokument, pra këta që ju dha sot, sfidat, i kam edhe do kopje në Shqipë në Shqivin. E shini për policinë e Kosovës, për shembull, për policinë, njëna nga sfidat është, plot për ty në nga të pensionimit. Unë ka kalu moshën, nuk o bo me ko përgatitja e brezave tjerë, o sfit për policinë tonë. Mos flasim për aspekte logistike e bugjetore, po shini sa janë. Me në këshitin gjysor i gjoni sfidat, i gjoni në këshitin prokuror, i gjoni të prokurorit shtetëror, të gjykata supreme, të agjencia kundër korrupsion. Pra në Kosovë gjendja nuk është që na me u lavdu. Por nëse merrni ditën net kësaj qeverie, punë që janë bëhet deri sot. E nëse shkoni i pyetni po këto institucione, se dikush duhet me luftuar, dikuj na duhet me i besu, kanë me thonë që nga ekzistenca jonë, si institucione, mos ndryshe që nga pavarësia, asnjëherë më shumë funksion tonin s'kemi qenë vetë vetës, për kohën, mbështetun, të garantuar në ato punë që i vojnë. Nëse kjo nuk çmohet ose nuk lexohet, nuk jetohet, atëherë ja po pëjtoni me lexu e mu interesu për të vërtetën, ja s'po doni hiç me e ditë. Nëse s'doni hiç me e ditë, në rregull dhe unë s'qymunoj ma shumë. For, ju siguroj që është bo punë këtë vend, në ta muj që kanë shku, rezultati kësaj pune që nuk ka qenë e lehtë, se nuk është lehtë me bora në ligjë në Kosovë, se nuk e din as ku fillon, as ku maron, as e mira, as e keqja në këtë vend, po për me bo ligjë, rezultati kësaj e ke marë, pra po e thëmë edhe njëherë, pikrish nga qëta që dikush puna hëtë, ja u kanë qu një raport, pse me mshefu një raport në ma qu beja, me njëherë ja u kësha jep juve kaj kofi. Ose mos ta mshefa zbeja, nëse ma ka qu mu t'ja vjep ju. Ose nëse e ka t'na shkep, unë e shem kunder, që qka do që jo vlerësu o gjithë, se ma sot nesër ka me udit, por ne këto i këmë bë, me siguru bejen, se që ky vend e meriton liberalizimin e vizave saj për këtë rendit dhe ligjit dhe luftës kundër korrupsionit. Nuk ju të fola për numin e ligjit, se ju mundi me thonë ligje ka pas edhe për para, se në zbatu e ku dion, okej. Po ja, dhana konkrete, numra, shifra, që ka ndohë. Ju siguroj që Kosova ka shumë punë në rend dhe ligjit dhe në luftë kundër korrupsionit, edhe llojeve të ndryshme të krimit, edhe ka me pas bollëzor me i dalë krejt në breg, amo gjendja nuk është nga jo që ka qenë ma herët, ka ndryshu gjendja në vend, o shumë ma po e quja dhe i herë për kushtimi, për institucionet e rendit dhe të ligjit. Veç që shikini këtu, që shikani dhe sfidat sekuna, o shumë ma serios se sa që ka ekzistuar në herë tjetër. Këto ju siguroj, këto mundi me i pyte dhe ata vetë, shkojtë të institucionet, nuk janë dashamir të ramush të aleancës të gjithë. Po shkoni pyetni kanë më ju tregu ç'është është marrëdhënia me këtë qeveri, a ju ndërhyjmë punë, a ju japim detyra na apo ato ja jap ligji e kushtetuta, edhe ai kanë mundësit për punë, edhe ai kanë fuqinë ligjore kushtetuese të respektuar prej nesh.
Këto po e bojmë. Kjo detyra e ekzekutivi, se ekzekutivi s'mund të bëjë edhe gjyqësor, edhe prokuror, edhe vetëm bëhetu se policia e Ministria e Shpurt nuk i bën. Po pushtetin, njoni pej pushteteve, në të rast ekzekutivi, ja jep qatë hapësirë, ja respekton, ja jep qatë përkraje që i takon, njonit pej pushteteve që në këtë rast e dim cili është, pse se edhe ekzekutivi i ka do instrumenta, ka policin, i ka hetojësin, i ka do instrumenta tjera, që me gjithë të ja jep një përkraje të konsiderueshme atëre gjyqësorit e prokurisë shtetit e institucionet tjera. Nuk ndina fare i fymë, nuk ndina fare i ofendu, nuk ndina keq, kur e jep një vlerësimin se nuk është gjendja e mirë në ndelisht dhe në luftë kundër korrupsionit, se vërtet nuk mjafton. Por nëse mundohej me thonë se kjo qeveri s'ka bo, ose kjo qeveri e ka amnistu, ose kjo qeveri u ka kthy gjendjes më hershme, i një gabim. Se e vërteta faktet nuk e thojnë ashtu, ka një vetdije të ngritur, me ata njerëz që punojnë në qeveri, që nuk u gjojnë, mu vazhdu logjikat korruptive, ndoshta që kanë ndodhur në kaluar. Ekziston kjo logjik. Unë nuk them që nuk ndodh kur korrupsioni, sa është nuk kam drejt me thonë atë, ama është një qasje e re, është një logjik e re, është një guxim, po them ashtu me ecën punë. Shifni krejt qasjen ndaj kompanive publike. Unë kam me fol dikur për të kënë. Po na se kem shif gjendjen, e kem nxjerr gjendjen që është, jem ka punoj me riparu. Po folim për kekun, u fol për borxhin ndaj Bektelenkës. Jemi të gatshëm i dhon çdo shpjegim, çdo llogari, por edhe ju siguroj edhe një sen. Njerëz që hezitojnë me hek një plak të vogël, ajo po ju rritet. Unë kur kam marrë në këtë qeveri, kam gjetë do infeksione që janë konë të ju rrit, që kjo e Bektelit që po i nido që po flasin e po dojnë mi mbrojt Kosovën e parën e popullit, me pas desh mi mbrojt e këshin kry në kohë, se këshin lanë 14 që në më bo, as 15, që le më 50. Mungesa që ati guximi me nalë të keqen kuronis e ka pru qëto. Une jam qëtë situat, a penali shtash, atja lo unë dikuj mas anej. Kush vjen një ma vonë, por nuk është Bektelenka aksos, mos haroni këto. Nuk janë qëta, koha është shpare, këta janë maçineri, këta janë gjore mos të ndroj temen, në këtë Kosovë dikush duhet me pas guxim, me thonë po edhe jo në emën t'i veni, jo mu friksu, nëse s'ke vjedh, nëse s'je mrapa interesave të qia, thuj po edhe jo. Thuj po, kuro po, thuj jo, kuro jo. Ato punë po i krymë në emën t'i veni, për këtë ven. Mos me ilonë njështë e këti veni, mu ngarku, me pasoja, me do me matmaja. Une ju siguroj edhe një herë dhe për ju thëmë kështu ma seriozisht, nuk kam dëshirë mu lavdu, por ka sot gjyqtar e prokuror t'i veni që janë ka i besojnë misionit tyne me vendosë rend dhe lishtë në këtë vend. Ka ma shumë, janë ma të sigurt, janë ka janin ato, janë ka veprojnë. Ju lutëm, konfirmonë edhe këte, që është mirën e juj, e të mirën e venit tonë. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Pantina, për di që ke replik, po veç du të atërheq vërejtën se minutaj ju ikë. I ki dhe kolegë tjerë, veç ashtë. Zonja Pantina. Faleminderit, e para kur fola për luftën kundër korrupsionit, thash na vyn konsensus shoqëror, që nënkupton se një njeri nuk mundet me luftu korrupsionin edhe nëse ka vullnetin, edhe nëse është superman. Kështu që prap theksoj se na duhet konsensus i përgjithshëm dhe jo vetëm i politikës, por edhe i shoqërisë civile, edhe i mediave, e besa edhe i qytetarëve. E dyta, unë i lexova disa nga rekomandimet që kanë dalë nga shoqëria civile që i drejtohen qeverisë. Dhe prap kryeministri e theksoi. Në qeverinë tuaj keni shumë zëvendësministra, për cilët nuk ka punë. Ju po thoni që ka punë këtë vend, ka shumë punë, por jo për zëvendësministra. Edhe mënyra qysh janë emëru, edhe pse janë ata zëvendësministra aty, t'jep me kuptu se ata njerëz e kanë për qëllim përfitimin e vetë, e të grupit vetë që e përfaqësojnë, e jo interesin e këtij vendi. Edhe kjo në vetë për mua është një lloj korrupsioni. Faleminderit. Faleminderit, zoti Haradinaj, kundër replik. E vërtet që korrupsioni nuk është veç i formës përfitimit financiar ose vendimit e gjykimit, disa vendime që janë diskrecion një autoriteti e kanë çmimin e vet. Atë çmim u jap dikush në fund. Ja votuesi,
ja përkrahësi, ja partneri, ja pala. Këndë kemi palë qeveria e vendit. Juve ju kem punë dhanë, që ju na keni dhanë punën, parlamenti, palë kem qytetarin. Do të punoj, e kam thonë disa herë, do të punoj që këta zëvendësministra të respektu, të sjellin dobi qytetarit vendit, në tema që janë më rëndësi për vendit. Mos e devijo temën, që kjo është raporti. Apo ja u shkip këtë deputet nëse se kanë. Mos e ndërpreni se nuk... Ndërum, veç, me leje, veç një goni pak. Me leje, veç një goni pak. Periuda kohore e misionit, ja, një goni, zonja Pacolli, se është mirë atë të tregojsh qytetarëve të vendit e kolegëve tu, se nështë edhe ata i ki udhëheq gabim. Periuda kohore e misionit nga 25 deri 29 shtator 2017. Qa me të thonë në ty? Ha? Në qatë 10 diqin që ja kom një shpunë, qa? Që kom bo? Që kom bo? Meri dhët, qëri që kom bo? Qëra i gjonë, që to? Në bre, qikë, se... Qëni, një sekundë, ju lutëm. Në qëtë parlament, ju këmë thonë, që nëse po përni, bëj meje, që vi, me ju ka zu, sa të këqi, janë konë para meje harrone. E dim, sa të qi, jemja, sa të mirë, jemja, kush jemi konë. Asë nuk merë na me këto. Merë një orë uni, bëni që ka doni me këto. 10 diqin e parë qeverisht, nëse po pritni pe i dikuj, me ju dhonë logari, të 10 diqin parë qeverisht për një raport, s'po di që keni mendu. Nuk është të tyre jeme kja. Mu mi ka dërzue edhe kriministi në shkuve një doset madhe, i kom rujtë që aty që kom qelë në herë, janë që aty halo. Që qëni, prej kohës që ja kom nisë, prej qasej periudët dhe i sot, urnani këqyrë në raportin, këqyri që ka për ju delë, ashtë mirë, a keqë, këqyri të dhanat, cilin doni ven, lypne e gjoni, që du që e kini për shamull, edhe shifni qka kjo që për ju binë këta, periuda 25 dhe 29 shtator. Une me 11 kom hi në zyre. 14 dit i pas në fosë. Falemderit, zoti kryeministër. Fjallën e ka zoti Blerim Kuqi, në emën grupit. Zoti Nita e ka fjallën në emën grupit parlamentar. Inderum kryeministër Haradinaj, inderum në kryetari i Kuvendit Kosovës, po më vjen pakinati që ma dojtë kartën në gjep lidhur me këtë raport. Thirësi i kësa interpelance po thirët në një raport të zyrës Komisionit për Drejtësi dhe Punë të Brendshme të Komisionit Evropian, i cili realisht nuk ka asë një lidhje me qeverinë aktuale. Çështja e korrupsionit dhe krimit organizuar është një temë shumë atraktive sa duam që t'i thymë shtizat me qeverinë dhe parlamenti e ka për detyrë, është mirë që diskutojnë, të flasim pa pushim, mirë po nuk besoj që është e ndershme që të shfrytëzohet një raport i kësaj natyre dhe i këtyre datave dhe i kësaj kohe dhe thirret një interpelancë kryeministrit i Republikës Kosovës dhe kjo qeveri. Zonja Pacolli pak më herët e përmendi një informacion një dhënë, tha që kjo qeveri ka bërë presion të jashtëzakonshëm në gjykatën kushtetuese. Zonja Pacolli, ju duhet thoni se kush nga qeveria ka bërë presion tek cili gjyqtar, kur dhe nuk po më duket që është e ndershme që ta abuzoni me formulimet kësaj natyre. është shumë mirë që përmenden gjitha dyshimet që lidhen me krimin e organizuar dhe me korrupsionin, u përmenden këtu disa, njerë 8 milion, njerë 53 milion, u përmend Bektelenka, por ndoshta do t'ishte mirë që zonja Pacolli ta kishte vendosur në këtë listë dhe një aferë e cila ka dalë kohëve të fundit, afera Pronto VV. Nuk besoj për shembull që është mirë që ne t'jemi selektiv dhe ta sulmojmë një palë, po në qoftë edhe
vetëm pretendim, do t'ishte mirë që ta kishin dhënë një shërim edhe për këtë aferë. Faleminderit. Falenderit, Zoti Enver Hoti në emën të grupit parlamentar Nisma. Falenderit i nderuar kryesuesi i seancës, i nderuar kryeministër, ministra, të nderuar kolegë deputet. Është mirë që grupi parlamentar i vetëvendosjes ka sjellur këtë mundësi për interpelancë për gjendjen e për të cilën po kalon vendi dhe po ajo çka duhet të themi është më rëndësi se kjo gjendje nuk është ajo cila ka ardhur si rezultat i kësaj qeverie e cila ka vetëm 9 muaj aktivitet të vetin. Kjo gjendje është trashëguar dhe me të vërtet mirë është të trajtohet, mirë është të diskutohet dhe mirë është të mbështeten masat dhe të shtohet vullneti politik për parandalimin dhe ndalimin e dukurive negative siç është krimi i organizuar dhe korrupsioni në vend. Por tentativa për të përdorur dhe manipuluar me raportet e së kaluarës këtë qeveri dhe këtë gjendje ku jemi tani, mendoj se është përtej realitetit dhe vullnetit për të pasur një disponim real për t'ju dhënë gjëra një kohje të duhur dhe një mundësi reale të cilat do të ishin në funksion të qytetarëve dhe të shtetit vendit. Unë po mendoj se masat e cilat i ka marrur qeveria në sistemin e drejtësisë, masat e cilat ka marrur për të trajtuar në mënyrë reale gjendjen sociale në vend, masat në arsim, në shëndetësi, janë të gjitha këto masa janë aktivitetet e cilat e parandalojnë mundësinë e shtimit ose ndalojnë aktivitetin e krimit të organizuar dhe të korrupsionit. Dhe këtu duhet të avem theksin, se cilat do të ishte faza për me i parandaluar, sepse organet e drejtësisë mendoj që do ta bëjnë me rritjen e kapacitetit dhe me shtimin e atyre të cilat i ka parapar reforma në sistemin e drejtësisë do ta kryjnë punën e vet. Dhe për këtë çështje nuk mendoj se ka nevojë të shqetësohet askush. Mirë po, unë do të vë theksin se për herë të parë Parlamenti ka filluar me marrë rolin e vet ashtu siç duhet në këtë mazhorancë, në këtë qeveri dhe është mirë, po ajo çka ne po shohim aktivitetin politik brenda kuvendit të opozitës aktuale me një sasi të madhe të numrave. Unë mendoj se kjo opozit aktuale do të thoja me keqarje të madhe, po paraqitet vetëm në një aktivitet zhurmues opozitar, i cili ka humbur rrugën e arsyes dhe mundësisë për të ardhur te temat reale të cilat do të ishin në interes të vendit, të qeverisë dhe për të shtuar me të vërtet kontrollin dhe monitorimin e punës së qeverisë. Dhe unë i bëj thirrje opozitës që ta shfrytëzoj këtë moment që ka ndoshta historik i kuvend, duke u referuar numrit të madh të deputetëve opozitar dhe mundësisë së bashkëpunimit që po jep kjo qeveri për të bashkëpunuar me opozitën, që të kthehen në opozitarizëm real e të hiqen nga ai opozitarizmi zhurmues dhe pa tema reale dhe mundësi për të trajtuar çështën në interes të vendit. Faleminderit. Po, zoti kryeministër Haradinaj. Për shtypje, shqyqoni se unë më spari së është në regull që unë edhash raportin veç sot. Të thënë dejten të i dale mora për respekt për deputet, ju të regova qka është kjo raport edhe pëse është punu, edhe qka ka qenë qëllimi këti. Edhe mendoj që e kam rri efektin që palë që e kanë marë raportin e qeveris, e kanë respektu si tjilë. Kjo raporti që gjitha dhe një sentu, që është më rëndësi, ta dini deputet ju, nuk besoj që e keni, e thotë kështu, autorët e raportit janë zotri Maurizio Varanese, zotri Theobil edhe zonja Kamelia Bogdan. Po pastaj vijon, thotë mohim, pikpamjet e shprehura në këtë raport janë vetëm të autorëve dhe në asnjë rrethon nuk mund të konsiderohet se shprehin qëndrim zyrtar të Komisionit BE-s. Zoti Kinolli ka fjalën në emër të grupit parlamentar 6+. Faleminderit i nderuar në kryetari i kuvendit, i nderuar i kryeministër Haradinaj,
nderuar ministër, të nderuara zonja dhe zotëri kolegë deputet. Në emër të grupit parlamentar 6+, dëshiroj të them disa fjalë lidhur me këtë temë e cila ka të bëjë me korrupsionin dhe krimin organizuar në institucionet dhe zyrtarët e lartë të Republikës Kosovës. Kjo qeveri e udhëhequr nga kryeministri Haradinaj së bashku me partnerët e koalicionit përkundër sfidave që është duke u ballafaquar me tema të mëdha jetike për vendin dhe për shtetin e Kosovës, gjithsesi ka treguar edhe për kushtimin dhe guximin e saj për të përballur me temat që prekin interesin e popullit të Kosovës, siç është në këtë rast edhe korrupsioni dhe krimi organizuar. Gjithashtu plotësisht besoj që kjo qeveri dhe kryeministri Haradinaj është mos e i vetëdijshëm që korrupsioni dhe krimi organizuar janë dhe duhet jenë temat kryesore për cilat duhet luftuar, punuar e treguar rezultat. Jemi të vetëdijshëm që korrupsioni dhe krimi organizuar vazhdojnë të mbesin një prej sfidave më të mëdha në Kosovë. Luftimi i këtyre dukurive, të cilat janë kancer i një shoqërie, duhet të luftohet në nivelin më të lartë dhe më të madh të mundshëm për të treguar rezultate, e që dihet edhe shumë mirë që lufta kundër korrupsionit është kriter kryesor për liberalizimin e vizave. Por luftimi i korrupsionit dhe krimit organizuar nga qeveria nuk besoj që mjafton pa ndihmën edhe neve të tjerëve, qofshin opozit, shoqëri civile dhe institucione tjera. Vetëm me një përkushtim të plot të gjithë neve, besoj në arritjen rezultateve të luftimit të korrupsionit. Por qeveria duhet të jetë prirëse e ne të i ofrojmë përkrahje e ndihmë në luftimin e kësaj dukurie negative. Kur them të punojmë në luftën ndaj korrupsionit, vërtet mendoj në luftë të pa kompromis, në luftë që sjell rezultate, në punë që tregon për kushtim e djershëm. E dim që kemi ligje të mira për luftimin e korrupsionit, por është koha e fundit që të gjithë ne të tregojmë dhëmbët në luftimin e saj. Dhe këto ligje të gjejnë implementim. Duke u bazuar dhe besuar në vullnetin, punën, angazhimin, për kushtimin dhe guximin e kryeministrit Haradinaj për të përballur me sfida të mëdha dhe që të zgjidhë ato, ne si grup parlamentar 6+ dhe si partner të koalicionit i japim përkrahje dhe mbështetje të parezervë në rrugtimin tonë të përbashkët në të gjitha proceset, sikurse deri më tani për të mirën e qytetarëve dhe të mirën e vendit tonë. Ju falenderit. Derit zoti Dardan Sejdeve ka fjalën. Korab Sejdev, më falë. Shtorë nderuam, kolegë, kryeministër, po vjen mirë që po të shohim këto. Kur flasëm për temën e sodit, besoj duhet ndarë në dy pjesë. Fillimisht korrupsionin dhe luftimin e korrupsionit dhe krimit në aspekt të vizave ose përmbushjes formale të kritereve për liberalizim të vizave. Edhe këtë temë si çështje e diskutimit në përgjithësi. Më lejoni të adresoj këto dy çështje në këtë mënyrë të ndarë. Në të parën, sa i përket përmbushjes së kushte formale për liberalizim të vizave, unë fuqishëm besoj që Republika e Kosovës i ka përmbush ato, dhe në fakt çka ka ndodhur është që në vazhdimsi janë paraqit kushte shtesë dhe po vazhdojnë me u paraqit kushte shtesë, që në fakt tregon një hipokrizi të thellë nga Evropa, karshi Kosovës, lidhur me këtë çështje. Do thotë njëjtat kushte të cilat i kanë përmbush shtetet e tjera, të qytetarët e cilave lëvizin lirshëm, neve që kemi përmbush, kushtet formale po flas. Dhe është e padrejtë që qytetarët e Republikës Kosovës mbahen të izoluar përkundër faktit që ne kemi përmbush kushte edhe shtesë në krahasim me të tjerët dhe ne mbesim si vrimë e zezë dhe qytetarët tanë mbesin të bllokuar. Sidoqoftë, pjesa tjetër unë besoj ka të bëj, ose shtylla e dytë e diskutimit tem ka të bëj shumë më shumë me këtë dhe pse po në vazhdimsi po na japen kushte shtesë, e ajo ka të bëj me gjendjen faktike të luftimit korrupsionit dhe krimit në Republikën e Kosovës. Kjo nuk është duke ndodhur në nivelin e duhur për një arsye, ajo është mungesa vullnetit politik. Dhe vullneti politik paraqitet në disa mënyra. Më lejoni të theksoj një nga një, edhe e shihni edhe vetë se ku jemi. Fillimisht buxheti. E di që më njëherë ktheni edhe keni më thonë e kemi shtu buxhetin.
Po, pjo të regoj që që keni boj jo, është si me marrë një njeri që s'ka pi uj që 3 dit, e është të dhonë shpirt e mi thonë që një pik uj, po ta shpëta jetën. Është sistemi drejtësisë në Republikën e Kosovës, është në gjendje aq alarmante që shtesat që jo i keni bo në bugjet janë të pamjaftueshme, në një. Në dy, organet tona e institucionet tona drejtësisë në fakt as nuk paraqesin kërkesa bugjetore në përputhje me nevojat që i kanë sepse i din që i refuzohen. Ne si Komision për Legjislacion në vazhdimsi jemi mundu edhe ato pak kërkesa që i kanë pas për shtesë të bugjetit me i përkra, mirë po edhe ato nuk kanë gjetë përkraje. Kështu që për ju lësë që të keni parasysh që nuk mund të thuni se keni vullnet politik për të luftu krimin e korupcionin nëse nuk jep një bugjet mjaftueshëm institucioneve përkatëse. Çështja e dytë është a i keni njerëzit e duhur në vendet që duhet me luftu krimin edhe korupcionin. Nuk besoj që i keni. Zoti Kryeministri ju edhe vetë keni pranu që në 2 rastet mëdhaja që i kemi pas, ju keni qenë jashtë rrjedhave. Do të thonë njerëzit kanë dalë jashtë zinxhirit komandus, kanë dalë jashtë mbikëqyrjes civile ligjore që e kanë, dhe ju kanë qitë jashtë loje duke i të kalu edhe kufejt kushtetues për të ndërmarrë veprime të caktume. Kjo tregon që nuk kemi ne sistem të duhur për luftim të krimit dhe korupcionit apo edhe të drejtësisë në përgjithësi. Çështja tjetër është sa i përket veglave të punës, është e vërtetë që në aspekt ligjor është duke u ndërmarrë shumë në këtë drejtim ose relativisht shumë, mirë po. Sa i përket kuadrit ligjore kam fjalën. Mirë po, prapë mbetet pjesë e veglave të punës janë edhe buxheti, janë edhe mjetet e punës dhe cilat nuk janë duke u aloku. Dhe edhe e fundit mbetet llogaridhania. Ma herët thatë që janarët kanë raportu, është shumë shqetësuese për mu kur shoh që qeveria thret në raportim shpesh herë edhe sillet sikur me qenë një farë mënyre shef i Këshillit Gjyqësor, Këshillit Prokurorial. Duni njëherë për gjithmonë me kuptu, në fakt edhe pamjet, se po shoh që po mohoni mirë, po edhe pamjet edhe për Ministri e Drejtësisë, po edhe për juve edhe për çdo kënd tjetër, tregojnë qartë që ata sillen thuse janë punëtor të jujt. Duni me kuptu që qeveria është një nga shtyllat e pushtetit. Organet e drejtësisë natyrisht i bojnë kërkesat e tyre nëpërmes Ministrisë Financave dhe po mirë, po kuvendi është ai i cili mbikëqyr sepse është institucioni më i lartë. Unë e pash raportin që na sollet sot dhe në fakt edhe pse koha shumë e shkurt për me analizu, mu dogë si raport për vazhdimin e status quo-s, por në fakt nuk tregon fare çka është strategjia juaj për me përmirësu. Unë prap pajtohen me juve, unë nuk du ju me folë për të kalumen. Krejt e dina që ka ndonë të kalumen. Tregona çka jeni të ndërmarë me hapa konkret për me pas një strategji dhe me zbatu një strategji që e përmirëson sistemin e drejtësisë në vend. Është tejet e rëndësishme kjo punë. Nuk është strategji me arrestu disa persona që janë duke u marrë me drogë. Ajo është veprimtarie përditshme, po shpresoj s'paku, veprimtarie përditshme e policisë dhe prokurorisë. Po çka po bëni ju me zën hapin nëse veç jena mrapa? Ajo po na intereson neve. Në përfundim, unë kisha dashur vetëm me thonë që në aspektin e liberalizimit vizave, prapë po them, është hipokrizi shumë e madhe, edhe unë besoj që ne të gjithë duhemi me qenë unik pozit e opozit, për mja bot qartë bashkimit evropian përkatësisht vendeve që janë në zonën Schengen, që nuk munden me zgjidh problemet e tyre të mbrendshme, duke shtu kushte për neve, për kundër faktit që i kemi plotësu gjitha kushtet formale për me qenë qytetarë tonë të lirë me lëviz. Mirë po, në aspektin e dytë, se sa po luftohet krimi edhe korupcioni në Republikën e Kosovës, unë ju them se jena shumë mbrapa, edhe kërkon mobilizim, jo veç t'ju zoti kryeministër, jo veç pozitës, kërkon, nëse na vërtet jemi të sinqert për këtë çështje, kërkon mobilizim tërë shoqërisë, sepse nuk kemi kapacitete ashtu si po duket ditëve të fundit edhe me nënshkrime që po japëm të holla koti, po duhemi me gjetë mënyrën më të mirë mi përdorë edhe burimet financiare dhe njerëzore që i kemi për me nxon hapin, se jemi shumë vonë. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Haradinaj ka fjalën, kryeministri.
Tani, i nderuar Korab, ju jeni jurist vetë, edhe njeni sistemin gjyqësore, prokuroriale, njeni venin tonë, edhe dini, po thamë ashtu edhe rritën e këtij sistemi, ju siguroj që kërkesat që kanë ardhur për organizatave buxhetore, rend, ligj dhe siguri janë respektuar nga kjo qeveri. Pyetni kolegët e juaj, pra ato unë nuk mu imi e që pare me zotë atyne. Po kërkesat që ata kanë paraqit, janë respektuar. Kjo është mas e vërtet. E pyetni veç se që dini që janë për kërkesat e tyre. Besoni është e vërtet. Ona tjetër është, e di që kur zbesoni dhe gjithë menojnë që unë e kom pas halli me rritë rogën teme. Edhe nashlet menojnë ashtu. Edhe ajo rritje e pagave ka pas një qëllim. Nuk kem gjetë instrumentat me njëhershëm. E kem ndërhyjë atëre, ju shkojnë gjyqtarëve, prokurorëve me njëherë. Dëshiroj me folë diçka edhe du mi ju lutë edhe ju ta keni parasysh. Na nuk mujmë me mashtru bejen Evropën. Shans nuk kemi me mashtru që i kanë qindra, gjyqtarë, prokurorë, politë qëtu. As me këtë debat nuk mujmë me i bindë diçka ma shumë, diçka ma pak. Vlerësimet e tyre për gjendjen rend dhe ligj i kanë ata të vetat. Edhe une nuk mendoj se sot as po e ndihmojmë liberalizimin, as po e rrezikojmë, çka do të thonë. Se i kanë mekanizmat, i kanë. Ajo që kemë bo ne, si palë përgjithshme, si palë që po kërkon liberalizimin e vizave për qytetarët e vetë, u kemi mundësu atyre një pasqyrë, dhanave, gjendjes, takimeve, edhe i kemë bo palë. Në çdo takim që kanë gjirë raport, e që është në këtë dokument, që kjo është vish një përmbledhje, kanë qenë prezent EULEX edhe BE. Asë një këto takime që në bajt nga qeveria, asë me fitu autoritet në Këshillin gjyqësor, asë prokurorial, vetëm qeveria me mujtë me gjithë, çka i ka mundësit që muja ndihmon atyre në funksion e tyre. Edhe kanë qenë Amerikanë këto takime, çdo takim, edhe se cili që ka raportue, ka qenë i bindun se mirë është me thonë të vërtetën, me tërgu gjendjen reale. Gjendjen për liberalizim vizave, ju lutem, duhet ta fitojmë, jo për shkak neve këtu, po është e drejtë e qytetarëve, është liri, na intereson, rendi dhe ligje e kriteret për këta i ka përmbush Kosova, ju siguroj që po. Kosova ka plot detyra ndaj BE-s, se nuk ndalet me kas, nëse ne dëshirojmë me vazhdua agjendën evropiane të reformave, edhe në administratën prokurorisë gjyqësore, reformat janë përjetshme. Nëse ne dojmë me apliku për status kandidatit, dojmë hap ndajherë negociatat, dojmë hap kapitujt. Soi përket liberalizimit vizave, ju siguroj që puna e parapame është e kryme për Kosovës. Kur nuk o boll luftën kundër korrupsionit dhe kur s'ka munal. Por ju siguroj që këtë detyrë qeveria me kujdes të madh e ka kry. Pra, këto raporte që i keni ju, këto nuk janë sotit, janë të para një mujve, minimum. Sajmon Mordy, kërëkom këto i ka marrë të me veti, kanë qenë para asaj dite. Pse i kemë bo kështo? I kemë bo që palen, se beja palin që në të besën pal, çdo qeveri nacionale, çdo institucion e BE-s, ta ketë një pasqyrë se kënde ka pal. Ndaj kuj po e ofron liberalizimin e vizave. A i shkojnë prej Kosovës ma shumë refugjat jo, se një vend ka që i përgjithshëm, ka që i sakt, transparent, i shif një sfidat, asë një sfid se kemi mshe. Krejt sfidat që i kemë në rend dhe ligj, krejt janë. Nëse kam vetë në njën a thuni që e ki edhe këta. Nuk i kemi mshe, po i kemë të regu për punë që po e vojmë. Ndërsa lufta për rend dhe ligj, për luft kundër krimit, për luft kundër korrupsionit, a e së ndalet asë njerë. Ato da kemi si na, si tjerë, do ta kemi në përjetësi. Diçka dekshta me thonë, është e habitshme si është përjashtu, ose ju ka pa mundësu Kosovës me qenë antare e Interpolit. Kjo i bjen, për shembull, me smelo Kosovën, mu bu antare e Interpolit, është si me ndihmu krimin transnacional. Krimi transnacional është ombrella e nalt për krimin nacional, ose është punë dhanësi në fund funit i krimit nacional. Në Ballkan ka krim transnacional. Edhe është shumë i shfaqur, edhe nuk është vetëm i Ballkanit, po është i sferave tjera të botës që operon në Ballkan.
pengohet Kosova, mos pengohet antarë Interpolit, pikrisht, ajo është direkt ndihmë krimit. Ne kem kërku edhe ju, si deputet që gjithë, ku do që mrini, ju lutem, kujdesuni që të mujmë me avancu pozicionin tonë, që një ditë jemi antarë të Interpolit. Ju faleminderit. Faleminderit, fjalën e ka zoti Qoqaj. Faleminderit i nderuar në kryetari i Kuvendit, i nderuar kryeministër, i nderuar ministër në largim, të nderuar kolegë deputet. Sinqerisht, kjo interpellancë është shumë e vende dhe po mendoj që korrupsioni dhe krimi i organizuar në Republikën e Kosovës janë dekurit më negative dhe më të shëmtuara edhe përveç qytetarët dhe shoqërinë, sidomos për institucionet e vendit, duke ditur si jemi një shtet i ri dhe kemi nevojë që shteti ynë të jetë sa më i fortë dhe të ketë institucione sa më të forta dhe më të qëndrueshme. Ajo që më duhet të them është se ne duhet të luftojmë këtë dekuri edhe si shoqëri, edhe si institucione e gjithësisht të gjitha institucionet, jo vetëm institucionet ekzekutive, por edhe ne si deputet, kur dihet që qeveria dhe raporton tek ne. Të nderuar kolegë deputet, unë kam shpresuar shumë se ne si politikan, si qytetarë të përgjithshëm dhe njerëz që kemi marrë mbështetjen dhe votat nga qytetarët, do të flasim edhe me emra dhe me shifra. Unë mendoj se vetëm në këtë mënyrë mund të ndihmojmë këtë dukuri që të zhdukun një herë dhe përgjithmonë. Fjalimi im ndoshta do të jetë pak i gjatë, edhe pse kam një material të shkruar dhe do të jetë pak i gjatë, por do besoj se do të keni pak edhe durim. Unë do të fokusohem jo 10 minuta, por ndoshta pak më tepër se 10 minuta, kam të drejtën në emër të grupit më fol. Unë do të flas për qeverisjen vetëvendosjes në komunën e Prishtinës gjatë periudhës 2013-2017, e cila qeverisje karakterizohet siç e kanë pa gjithë qytetarët me korrupsion, klientelizëm, nepotizëm dhe kapje institucionesh. Këta fillimisht kundërligjshëm i kanë punësuar rreth 500 militantë të vetëvendosjes në administratën e Prishtinës, të cilët i detyronin edhe të diqnin institucionet me molotov dhe sikur të ishte shteti i kapur, siç thonë, do të dilin në publik rreth 500 pronto, qysh ju pëlqen apo qysh e kanë quajtur shpesh lëvizje vetëvendosje. I kanë kapur edhe ndërmarrjet publike kudo që kanë mundur dhe me militantë të shumtë e kanë mbushur edhe ndërmarrjen publike banesore të Prishtinës. Po, besoj se keni dëgjuar të gjithë këtë prontën e fundit, siç e tha zoti Nitaj, të para 3-4 ditësh nga njerëzit e vetëvendosjes. Gjatë qeverisjes së tyre këta kanë bërë politikë me biznese dhe biznes me leje ndërtimore dhe kanë përfituar familjarët dhe miqtë e tyre me të nder. Gati kretë kupzat e rrugëve që janë munduar kishe të ndërtojnë në Prishtinë janë produkte të kompanive të afërta me vetëvendosjen ose të tyre personalisht, sikur në rastin e mjekëve të vetëvendosjes Afrim Blyta dhe Jusuf Ulaj, ky i fundit edhe kryesues i Komitetit për Shëndetësi dhe kandidat për deputet i lëvizjes vetëvendosje. Ta në vend se të kujdesen për shërimin e qytetarëve, për shkak të interesave financiare dhe pushtetit të kapur në Prishtinë, i kanë hyrë bizneseve edhe me beton produkte duke abuzuar kështu me të ndërt e komunës e Prishtinës, herë si kontraktor e herë si subkontraktor. Pra, me kompaninë e tyre RUB, këta i furnizojnë me beton produkte shumicën e kompanive që marrin punime në rrugët e Prishtinës. Bashkëpronar me këta dy në kompani, ju kanë dalë edhe dokumentet në përmedia, është edhe pronari i kompanisë Regja, i cili gjithashtu është mik i Ulajt dhe njërin prej përfituesve më të mëdhenj nga të nderet e komunës së Prishtinës. Kjo kompani ka marrë tenderin edhe për rregullimin e platos mbi Kurriz në vlerë rreth 1 milion euro, e cila për plot 4-5 vite nuk ka qenë në gjendje të kryejë punimet dhe vetëm qytetarët që jetojnë atje e dinë se çfarë kanë hequr prej kaosit që kishte shkaktuar. Me produktet e kompanisë RUB është truar edhe platoja mbi Kurriz, edhe sheshi Luan Haradina në Prishtinë, edhe bulevardi Perandori Sunjan te Katedralja. Pra, qeverisja vetëvendosjes tërë këto vite i ka favorizuar vetëm bizneset e tyre dhe të afërta me njerëzit e tyre. Pastaj kemi edhe skandalin e ish-drejtorit për investime kapitale dhe menaxhimit të kontratave Hysen Dermishi, i cili për një vit e kishte shpërblyer me 4 të nder, përkatësisht me rreth 1.2 milion euro kompaninë Sopi, ku kishte punuar edhe vetë si menaxher në vitet 2009 dhe 2010.
për pos që kanë bërë kasapone me të nder, duke abuzuar me paronë publike, këta kanë bërë kasapone edhe me lejet ndërtimore. Qeverisja vendosës në Prishtinë u ka dhënë leje ndërtimore kryesisht financuesve të tyre, militantëve partijak dhe familjarëve të anëtarëve të vetëvendosjes, për të cilat ka fakte dhe dokumente zyrtare, gjë që dëshmojnë për lidhjet e grupeve të tyre të interesit. Ekzistojnë dyshime të bazuara për të cilat janë bërë edhe kallëzime penale në prokurori, që qeverisja vetëvendosjes shumicën e pazareve me leje ndërtime i ka bërë përmes disa kompanive projektuese të oferta me njerëzit e partisë vetëvendosje, të cilat u amenagjojnë pazaret sipas metodologjisë, u bëjnë projekte ndërtuese, u asigurojnë leje të ndërtimit dhe u marrin banesa lokale ose shpërblime të tjera si kompenzim për ata që u qëndrojnë pas dhe që u lejojnë ndërtimet. Në kohën sa ishin bashk, patërpsisht njerëzit tuaj edhe hanin darka i fisonin licencat e dhëna me fitosjet e licencave të Prishtinës në për lokalet e Tiranës, duke i kërkushtu jashtë Kosovës që të mos ju shinin të tjerët. Ndaj politikave të padrejta që kemi përdorur në dhënien e lejeve ndërtimore në mënyrë selektive, në vitin 2016 kanë reaguar 104 ndërtues duke deponuar ankesat në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor si organ shqyrtues i shkallës së dytë, ku prej 103 prej tyre rasteve janë kthyer përgjigje në favor të qytetarëve ose ndërtuesve. Pra, duke u dhënë të drejtë atyre, kurse vetëm në një rast u ka dhënë të drejtë komunës së Prishtinës. Është dëshmuar se vetëvendosja ka dhënë leje ndërtimi vetëm aty ku kishte interesa politike financiare, kurse në rastet tjera ose nuk ka kishte implementuar lëndët qëllimisht ose kishte nxjerrë vendime të dëmshme. Po ta përmendni se besoj nëse djeg ai që e ka mizën nër kapuç, në 99.99% të rasteve që janë ankuar në vitin 2016, komuna Prishtinës ka bërë padrejti dhe ka mohuar atyre të drejtat si pronar të qytetarëve. Qytetarët e dinë se për të marrë leje për vetëvendosjes në Prishtinë, ndërtuesit duhet t'u japin ose ndonjë kat banese, ndonjë lokal ose edhe shpërblime të tjera të majme. Trendi i rritjes së pabarazisë dhe padrejtësive që ju keni bërë ndaj të gjithë atyre që na kanë pjesë e vetëvendosjes vret edhe në vitin 2017. Në 6 mujorin e parë të vitit 2017, qytetarët dhe ndërtuesit kanë deponuar 79 ankesa kundër komunës së Prishtinës në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, ku vetëm në 4 prej këtyre rasteve i është dhënë drejt komunës së Prishtinës, ndërsa në 75 prej tyre përgjigjet kanë qenë në favor të qytetarëve. Duke mos u mjaftuar me kaq, ju keni politizuar skajshëm edhe shkollat e komunës së Prishtinës, përkundër kuadrave të mjaftueshme të gatshme që ka komuna e Prishtinës për të kontribuar arsimit, ju i keni mbushur shkollat e saj me përplot militantë të vetëvendosjes nga komunat e tjera të Kosovës. Pra i keni ngulfatur ato me militantët tuaj, derisa kuadrat prishtinase vazhdojnë të jenë të papunë dhe të pashpresë që ndonjëherë do të vijë radha ta përmbushin veten profesionalisht. U keni ndërprerë me njerë kontratet e punës shumë drejtorëve, pa i vlerësuar fare performancën e tyre. I keni larguar drejtorët e shkollave me kriter partijak dhe keni caktuar ushtruesit e tyre ose keni zgjedhur drejtorë të tjerë militantë të vetëvendosjes duke shpërfillur edhe vërejtjet ligjore të zyrtarëve të moshtit në komisionet për zgjedhjen e drejtorëve. Pra i keni politizuar shkollat, por nuk keni qenë në gjendje të ndërtoni asnjë shkollë të re, dhe kjo dëshmon më së miri se aty i keni shërbyer vetëm vetes suaj dhe jo qytetarëve. I treguar pa afër të shërbyer qytetarëve dhe për shkak të paaftësisë, menaxhimit të keq dhe planifikimit të dobët të buxhetit të komunës së Prishtinës, ju keni humbur mbi 100 milion euro gjatë mandatit të parë. Komuna e Prishtinës për ato 4 vjet që ka pasur në dispozicion një buxhet prej 305.52 milion eurosh, ndërsa ka arritur të realizojë vetëm 204.47 milion euro, duke bërë kështu që kryeqyteti të mbetet pa 101 milion investime kapitale dhe shërbime të tjera. Pra, partia vetëvendosje e ka marrë qeverisin e Prishtinë me një buxhet prej 80.78 milion euro, ndërsa ka mbyllur mandatin e parë me një buxhet prej 70.77 milion euro. Vetëm nga të hyrat vetanake, humbjet e shkaktuara nga qeverisja e Prishtinës asë kohë kapin shumën prej 30.88 milion euro për 3 vjet e gjysmë. Por, në 4 vjetet qeverisja kishte planifikuar edhe 141.79 milion euro investime të ndryshme në projekte kapitale, të cilat nuk i keni realizuar fare. Nga ato plane keni realizuar vetëm 66.50 milion euro investime, ndërsa keni lënë pa investuar gjithsej 75.28 milion euro të këtyre projekteve, sepse nuk keni mundur të jepni çdo
projekti kompanive tuja apo të afërme tuaja. Pra, po, zotit Ardan, besoj se një kryetar ki i din ato, edhe njerë, zotit Ardan, besoj se i dini gjitha ato që i keni bo, dhe sidomos si ekonomistë dhe si ekonomistë i shuar, edhe shifrat besoj se ju kanë lënë, keni pa që 101 milion euro për qytetarët e komunës Prishtinës në kupton jashtëzakonisht shumë, kur me 101 milion euro kanë mund të investohen shumë investime. Pra, zotit Ardan dhe të gjithë të tjerët, vetëvendosja që i ka udhëheq Prishtinën, e di që atëherë keni qenë bashkë, nuk në kupton vetëm për ju nuk i keni shpërndarë qytetarëve, por me paratë e tyre keni ble banesa në Shëngjin dhe shëtitni me jahte në për Malzi, kurse në vendin e Kosovës në versionet tjera kishit ftyrë edhe në realizonit derisa nuk u anëzorët edhe vetë lumit njëri tjetrit. Gjithë ato qytetarë tashme që njojnë nuk do t'i kulldisin fare. Unë i kam edhe disa emra, por nuk dua të bëhem shumë i tepërt me besoj se keni pas edhe raportin e auditorit të përgjithshëm, emrat dhe kontratat mbi vepra që i kanë qenë rreth 500 të tjerë, e besoj se po të kishte shtet mirëfill, po të kishte institucione që ndjekin krimin, do t'ishin marrë qysh moti me këto, sepse 500 persona ju e keni pa në raportin e auditimit sa ka qenë shumë ma konkrete që është keqpërdor buxheti i qytetarëve të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit, Korabsi Diu ka replikë dhe Dardani ka replikë. Je Korabi ka pas më herët, po se kom pa që mirë edhe ty të hep. Fjallën, po Korabi njerë. Veç shpejt, Se kom pa. në falje se nështë a distanca pak pe huq mundësin, po veç shpejt për Kryeministrin se tha që çdo kërkesë njësive buxhetore që i përkasin sistemit drejtësisë ju ka përmbush buxheti, në fakt në Komisionin për Legjislacion pothuajse secila prej tyre ka ardhur me kërkesa të cilat nuk janë aprovu, edhe nuk kanë kalu, edhe nuk janë bo pjesë e buxhetit Republikës Kosovës, po flasë në kohën kur është miratu ligji për buxhetin e vitit 2018. E dyta, edhe në vetë këtë raportin që na edhe si sfida, pothuajse secila prej tyre ankohet për mungesë buxheti, edhe për mungesë stafi, edhe për mungesë të mjeteve tjera të punës, kështu që unë s'po di qysh është kjo punë. Edhe çështja tjetër unë përgëzoj që ja u ke rrit rrogat ose ke tentuar ja u rrit rrogat gjyqtarëve, edhe unë e përkroj shumë atë se janë përveç që s'kan mjaft mbështetje, janë edhe rrogat pa mjaftueshme për pozitën edhe rolin që e luajnë, po fakti që ndron që nuk mjafton veç me ja u rrit rrogat. Ka nevojë për numër më të madh gjyqtarëve, ka nevojë për digitalizim, ka nevojë për bashkëpunëtor profesional, cilën po shpresoj që në ligjin për gjykatat, projekt ligjin për gjykatat do ta fusim si obligim për qeverinë me aloku mjetet. E kështu me radhë, tash mos marr shumë kohë, po ideja është që me mendu pak më gjatë me strategji, me mendu për buxhet më të madh, edhe ndoshta se sa që e kërkojnë vetë, sepse duhet me qenë një strategji shtetënore për përmirësim të drejtësisë në përgjithësi që përfshin edhe luftimin e krimin e korrupsionit. Kundër replikë, zoti Haradinaj, ka? Në evidencën tonë, ose timen, gjatë hartimit buxhetit, është negociu me këtë organizatat buxhetore, edhe organizatat e rënë dhe të ligjit kanë paraqit një gjendje të caktuar, e cila është përfshirë në atë kohë. Njëkohësisht, edhe në raste tjera, kur kanë ardhur me kërkesa shtesh, u janë përmbush. Po kemi raste konkrete, muj edhe me edha një evidencë, po janë përmbush edhe kërkesa tjera. Tani, une e di që ky buxhet nuk mjafton. Edhe ato që u adham si sfida, është për mjë të tregu që me qka përballet, sistemi ynë gjyqësor, prokuroral, hetimet, policia, AKI-ja, ushtria jonë. Edhe jemi në proces e sipër, po a them edhe një herë, se edhe kjo alokimi i fondeve ju e dini çfarë instrumenta është përdoren. Një është nëse është planifikuar me kohë, edhe është buxhet i rregullt. Dy është në një ndërhyrje që mundohet, po ato janë të kufizuar në bazë kërkesës posaçme. 3 mund të jetë rishikimi, edhe sfundi prap buxheti që vjen. Në rezervë, pra janë çato mundësi që janë, por vërtet institucionet e rëndë të ligjit i kemi respektuar kërkesa. Ja unë jep një shembull caktuar, ndoshta është e tepërt me thënë, po na dogana, për shembull uniforma s'kan. A dogana prodhon çast shumë parë për Kosovë, që është
në hyrje edhe kryen punë ndihshme, nuk kanë uniforma. Kanë mungesë makina, vjoshini, nuk I kanë thonë gjitha pe marrës. Kanë disa mungesa krejt thjeshta. Edhe kur I kom pyet tash pse si keni kërku, apo hezitimi ku dione. Në polici kanë pas policia e Kosovës orë shtesë kurt pa pagume, që 20 vjet. I kanë marrë për shembull orë shtesë. Janë bo disa ndërhyje që kanë qenë elementare, jemi këtu për matutje. Jam thellë I bindur që Kosova duhet me I dhënë përparësi institucioneve të ligjit, edhe me I përkra, edhe me buxhet, edhe me kuadër, pa kryesori është me I lanë të lira në mandatin e tyne, pra me I fuqizu në qatë mandat kushtetues e ligjor. Faleminderit, zoti Dardan Sejdevi ka fjalën. Ju falemderas kryesues. Dua thjesht replikoj me fjalën që e mbajti zoti Qoqaj dhe dua t'jem I shkurt, konciz. E para, eftoj nga këtu krye prokurorin e Republikës Kosovës që t'intervistoj zotin Qoqaj për këtë këto dëshmi që po pretendon që I ka për keq përdorime. Mendoj që ku më mirë se në televizion nacional dikush të prezantoj ka të shumë fakte. Ku më mirë se nga këtu kjo të përdorët për të fillu diçka që po pretendon zoti Qoqaj që ekziston. Në fakt, këto pretendime bëhen prej datës 4 janar të vitit 2014. Të njëjtat fjalë përsëriten vit pas viti dhe të njëjtat fjalë janë fjalë të cilat janë përdorë stërpërdor. Bile, sekretari I tyre ka dërguar edhe kallëzime penale në prokurorie që janë hedhë poshtë. Në anën tjetër, është pikërisht kryetari Shpend Ahmeti, I cili ka ngrit kallëzime penale dhe për të cilat kemi vendime gjykatash. Njëra ishte për mashtrim me naftë, tjetra për ndërtime pa leje. Dhe këtu në raportin që po na I sjellni sot, ato dyja janë gjithsesi të përfshira në statistikat pozitive të këtij vendi për luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në anën tjetër, është pikërisht komuna e Prishtinës, nën qeverisjen e kryetarit Shpend Ahmeti, e cila vit pas viti vlerësohet si komuna më transparente në Republikën e Kosovës. E pra, atëhere, me që Shpendi është transparent, e me që zoti Qoqaj I pas ka dëshmit, kjo qenë ka fare e thjesht, letë lemra në prokurori, gjitha këto dëshmi, dhe zoti Shpend Ahmeti është I gatshëm si gjithherë të përgjigjet në mënyrë të hapur. Përfundimisht, nuk ka kuptim që në vend të dëshmive të bëhet betej me shpifje. Nëse ka dëshmi, vendin e thash. Nëse vazhdoj me shpifje, atëherë mos të pritët që të bëhet, si me thonë, diskutimi edhe racional, edhe serioz, e që besa edhe sinqert, për temën e cila unë mendoj është një prej më të rëndësishmeve, saj përket potencialitetit të trajtimit të sfidave në këtë republikë. Në fund fare, zoti Qoqaj, në komunën e Prishtinës, gjitha raportet janë publike, si që ka thonë edhe Demokrasi Plus para 3 jave. Në fakt, është e vetmja komuna e Prishtinës, që I publikon çdo 3 muaj gjitha raportet. Në fakt, është vetmja komunë në Republikë të Kosovës e cila I ka gjithë informacionin online, me sa I di edhe Gjakova e ka këte, dhe është e vetmja komuna e Prishtinës, e cila reagon me kohë sa I përket kërkesave të qytetarëve dhe kjo dëshmohet edhe për raporteve të organizatave shoqërisë civile. Unë edhe njerë po të bëj ftesë, ty e krye prokurorit, shkoni ja ti te aj, ja aj te ti, edhe këtë far elogjeje të akuzave, shpifjeve që I bëre, ti transferosh në dëshmi, e nëse qenë ka kjo e vërtet, atëhere përfundojmë me luftë kundër krimit të organizuar e korrupsionit. Po fatmirësisht e kundërta është e vërteta dhe fatmirësisht qytetarët e Prishtinës këte e kanë pa, edhe gjatë fushatës që e keni boj ju në zgjedhjet lokale, edhe në qeverisjen e kryetarit Ahmeti, po gjithsesi edhe në punën që po bën në kryeqytet. E tashmelisht Prishtinës, në cilin ndihmoj edhe kryeministri Ramush Haradinaj, do të ecim edhe më shpejt, edhe më mirë, e me gjas në Prishtinë, qeverisje nuk do të keni. Kundër replik, zoti Qoqaj. Falënderit në kryetar. Dardoni tha të jemi I shkurt dhe konkret, po jo, çfarë 2, 3, 4 e kusur kënë, po nejse. Si do që tjetë, kemi të drejtën me folë dhe në emër të grupit, shto që kemi minutazhet, se kemi replikën të limituar në 2 minuta. Unë falenderoj zoti Sediu, unë di që ne është
është përgjësia jona publike, thashë edhe në fillim të alimit tim, me fol me fakte dhe me shifra. Besoj se keni pa dhe raportet e auditorit përgjithshëm, auditori përgjithshëm ka një përgjësi të tillë që flet shumë me fakte. Ju e dini sa keni punësuar, sa keni pas të punësuar me kontratat mbi vepër, nuk ka pas asnjë komunë dhe s'man mend as institucion të tillë. Kjo praktikë ka vazhduar ende dhe po vazhdon në komunat që qeveriset e njëjta gjë për cilët e aprovoja ndoshta e keqe edhe në Prizren. Kështu që unë sa i përket kryeprokurorit, unë jam deputet i Kosovës, këtu jam ku dënaj, qysht ka qefaj, kur ka qefaj, edhe dilën, edhe të shtunën, edhe 24, edhe 23 ora, kur doja. Me këto që i kam, po unë jam si deputet edhe si parti politike, jemi të interesum, sinqerisht ta luftum, jo me moralizma, me demagogji, po thjesht me fakte dhe me shifra. Kanë mundësi, jo dini që ka akuzat të ngritura, edhe po nuk janë pjesë e institucioneve të ndjekjes profesionale si prokuria dhe gjykata që marrë vendime, po do t'jem edhe i fokusum që t'i shiqoj të gjitha këto akpadi si do të përfundojnë. Unë dëshiroj që edhe prokurorët të gjojnë fakte dhe ata që e shkelin dhe keqpërdoruesit, sidomos ata që mirë me krim të organizuar, vendin e dini ku kanë, pavarësisht kush është, çfarë emri, çfarë mbiemri dhe cilët subjekti i partia ka. Unë jam interesuar me luftu sinqerisht. Ne kemi pas edhe me kolegë, edhe zoti Agjeu ka përmend disa herë Bekim Agjeu, po edhe me lajm zeka, me fakte, me dokumente, me argumente, po njëjtën gjë nuk e kanë besuar që mund të flitet në këtë mënyrë, po unë jam për më fol në këtë mënyrë shumë haptë, edhe kundër meje nëse keni diçka, ose kundër partisë tonë, ose kundër qeverisjes tonë. Keni pas qeverisje dhe jeni marrë me demagogji, sidomos me kryetarin e komunës Prizrenit, që besoj se gjithë qytetarët e dinë. Po, më vëm Prizreni sepse ka qenë Ramadan muja dhe dini vlerësimet që kanë bërë për Prizrenin. Kështu që tash e keni njerin e ju në vetëvendosje dhe ka mundësi me bë krahasime. Metoda e krahasimit është shumë e lehtë dhe kemi me po. Çka ka me bë njeri juve në Prizren dhe çka ka bërë Ramadan muja që është një histori e gjallë. Faleminderit. Faleminderit zoti kush e ka? Zoti Albin Kurti e ka fjalën. Deputet Kuvendit, qytetar të Republikës, Kabineti Qeverisë, le ta shtrojmë pyetjen qysh në fillim. Si bëhet që Kosova ka kaq shumë krim e korrupsion e dështim të sistemit të drejtësisë dhe ministrat e drejtësisë kur nuk u shkarkuan, a dorëheqën asnjëri asnjëherë. Kjo ndodh për shkak se në Kosovë nuk ka sistem të drejtësisë, sepse drejtësia është aksident, sepse padrejtësia është sistem, pra sepse në Kosovë ka sistem të padrejtësisë. Kjo ndodh me qenë se krimi është në sistem dhe shpesh krimi shfrytëzon edhe mundësitë e sistemit. Në fakt, kur u zun 48 kg drogë nga policia e Kosovës, krimi jashtë sistemit pa të dështuar. Mirë po, ishte krimi brenda sistemit ai i cili e korrigjoi këtë. Policisë së Kosovës ju vodhen 48 kg heroin përderisa kjo po i ruante ato. Dhe ky nuk është rasti vetëm i vjedhjes së dhomës së dëshmive. Është vjedhur edhe ari aty në dhomën më të sigurt në Kosovë, siç do duhej të ishte. Prandaj, ne e dim që këto kanë ndodhur në të kaluarën. Mirë po, gjatë kësaj qeverisje 9 mujore nuk kemi përgjigje për krimet për të cilat vazhdimsi nuk kemi drejtësi. Drejtësia po vënohet, që do të thotë se drejtësia po mohohet, që do të thotë se krimi po gjallon. Nuk ka mënyrë më të mirë për ta mbrojtur krimin e korrupsionin, sesa të thuhet që ai është kulturë. Krimi e korrupsioni janë sistem, nuk janë kulturë. Ka njerëz që paguhen dhe janë përgjegjës për ta luftuar krimin dhe korrupsionin dhe ata nuk po e bëjnë këtë. Nuk mund të fajsojmë tash kulturën e popullit apo shoqërinë e njerëzve tonë në përgjithësi për krimin dhe korrupsionin i cili ka adresë të saktuar se nga kush duhet të luftohet. Gjykata duhet të jetë në një shtet demokratik e pavarur nga qeveria, por jo nga shteti. E kundërta vlen në Kosovë. Kemi gjykatë e gjykatës të pavarur nga shteti i Kosovës,
përfshirë këtu edhe Uleksin, pra të pavarur nga Republika jonë dhe aq të varur nga qeveria dhe regjimi në fuqi. Buxheti që ndahet për sistemin e drejtësisë është diçka më shumë se sa 2% dhe kjo është tepër pak, tregon për kushtimin qeveritar për këtë dimension kaq të rëndësishëm të shtetëndërtimit në Kosovë. Është e domosdoshme që të bëhet ndryshimi i kodit të procedurës penale për luftimin e krimit dhe të korrupsionit, sepse dukurie e përgjithshme është bërë që bëhet gjykimi në shkallë të parë, pastaj në apel, pastaj në supreme, pastaj gjithçka pe fillimit në seanca shumë të rralla. Më tutje, problemi janë edhe dëshmitarët, të cilët dihet se flasin kafeterive, por jo edhe në sallë gjyqi. Mandej deklaratat gjatë hetimeve ndryshohen pa pasoja në gjyq. Nuk mjafton dija juridike, nevojitet edhe ajo mbi financat e prokurorëve dhe e gjykatësve, sepse nuk dëshmohet kollaj krimi financiar. Duhen trajnime për gjykatës e prokuror, përfshirë këtu edhe për praktikën evropiane, përkatësisht për konventin evropiane për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, dhe sidomos është i domosdoshëm riorganizimi komplet i provimit të jurisprudencës. Kapitujt më të rëndësishëm për gjatë negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian dihet se do të jenë ata 23 dhe 24. Gjyqësori, të drejtat themelore dhe drejtësia, liria e siguria. Qeveria është për integrim në Bashkimin Evropian, unë besoj për shkak se jemi shumë larg antarësimit në Bashkimin Evropian. Po të ishim afër antarësimit, qeveria do të ishte kundër antarësimit. Sikur Gruevski dikur në Maqedoni, që në fakt ishte kundër antarësimit të Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Qeverisë së Kosovës dhe presidentit të Kosovës nuk ju konvenon antarësimi i Kosovës në Bashkimin Evropian, sepse antarësimi i Kosovës në Bashkimin Evropian do të ishte lëvizje e Kosovës majtas dhe kahrendi e ligji. Qeveria aktuale është për Bashkimin Evropian, vetëm për shkak se e din se as afër nuk është kjo që të ndodh tash për tash. Ky raport, i cili është bërë nga këta 3 ekspertët, është e vërtet që e ka aty shënimin disclaimer. Ajo është vrejtje. Në çdo raport ka një shënim të tillë, formal, kurtuazie, tamam sikur se donatori kur financon një organizatë jo qeveritare dhe nuk merr përgjegjësinë për të gjitha hollësitë e atij raporti. Por raporti është i vlefshëm dhe unë do ta kisha inkurajuar qeverinë që të merret shumë seriozisht me të gjeturat e tij, meqense se janë shumë problematike për shtetëndërtimin e posaçërisht për drejtësinë në Kosovë. Për shembull, thuhet që mundësia e autonomisë së prokurorit për të hedhur poshtë raportet kriminale të policisë, pa filluar fare hetimet në nivel prokurorie, është shumë brengose. Në anën tjetër, vendimi rreth ekzistimit të dyshimit ose jo është tërësisht në duart të policisë, pra nuk ka një llogaridhënie për këtë. Këto janë elementet shtetit policor. Ose nuk ka një definim të korrupsionit të nivelit të lartë dhe korrupsionit të zakonshëm. Dhe kjo është po ashtu shumë brengose. Ose prokurorët janë më shumë të përkushtuar për të zgjidhur rastet e lehta, duke injoruar hetimin e rasteve të krimeve serioze ekonomike. Pra ka një tendencë të përgjithshme të prokurorët që të merren me rastet lehta, jo me rastet e rënda. Ka pafund gjetje shumë të vlefshme në këtë raport, me të cilën qeveria do duhej që të merrej shumë seriozisht. Dhe krejt në fund, kryeministri aktual i kësaj qeverie të pakicës, ju e mbani mend që para 2 vjetësh ata që i ka sot partner i pa quajtur autor të kapjes së shtetit. Nuk ka më shumë se 2 vite, kur ky kryeministri ka quajtur autor të kapjes së shtetit ata që tash i ka partner në qeverisje. Unë besoj, kryeministër, që shteti është i kapur. Pyetja ime është, a besoni ju që Kosova vazhdon të jetë shtet i kapur, siç keni thënë para 2 vjetëve? E nëse nuk besoni, a mund të na jepni datën kur u shka? Faleminderit. Faleminderit, kryeministri e ka fjalën. Nderuar Albin, shumë prej konstatimet tuaja janë të vërteta. Edhe
gati të posh si një udhëheq, si një lider parimor. Po i bën do gabime faktike që s'po kom qare, pa t'i thonë që s'po të shkojnë për shtati. Para, as në kohë, as në hapësirë, as në çfarë do matematike, s'mund ta krahasosh një qeveri Haradinaj me qeverin Gruevski. Nuk takon me bë. Ka, ti mundesh ndoshta je ekspert me gjithë diçka të ngjashme në atë qeveri me këto, po prap nuk është ashtu. Mos bëk si gabimi, se muj me tregu pse nuk është ashtu. E dyta, nëse unë du me shku në Evropë, unë nuk shkoj majtas, e në ligj, po shkoj drejt, ja djathas e në ligj, se ka tu pikpamje politike të ndame, në Evropë nuk janë këtë majt, janë do të djath, edhe besoj që shmesi. E treta, hisë më pëlqej që e more rolin me pështu raportin, lejat, raport u pa që ishte i shtatorit, raportet zyrtare nuk e kanë atë mohimin, kur i bojnë qonit e tyre, do raporte që bojnë për nëjtë të gjetur, caktume, e qesin atë mohimin që institucionit mos mi adresue dikush pikpame caktume, po vetëm njerëzve që e kanë shkëru. Qëto përvoja i kemi ka herë i dim tonë që ndodhin. I vetëmi raport zyrtar që ka Kosovo është raport i progresit, country report, e kini gjonit donat që kanë thonë. Une nuk i qesë në pikpytje do të gjetura që i nxjerrin nga qaj raport, për prokurorin, për policin, për marrëdhëniet me shtyne, unë shpesh më thot polici, unë arrestoj, po prokurori pëlqon procedurë të rregullta gjyqtare, dikush i komni. Këto i kemi, s'kom pas nevojë me shku te qaj raporti bile, me i pa që janë qashtu. Po, dëshiroj edhe mi thonë edhe diçka tjetër. Në marrëdhëniet e një kryetarit qeverish me parlamentin, du të mi pas do kornizat caktume. Une shumicën e respektit që e bëj kur reagoj, nuk e kom veç për njonin prej nesh këtu, po e kom edhe për shkak 2 milion njerëzve që janë t'i veni. E për këtë arsye për ju thëmë që kjo qeveri është thellë e interesume, që kjo qeveri, kryetari qeveris, që ta që punoj me ta, me ju afru besh, për me hy nuk e di se hala s'ke marrë aty, po që kjo qeveri e ka interes jetik me e zhejt besh. Erën, agendën evropiane, e kemi këthy në plan program tonin. Partneritetin me qonët e BE-s këtu atje, e kemi këthy në dinamikë për ditëshme, qatë sa dim, qatë sa mujmë. Nuk kemi ma të mesmit në tema evropiane, po me qatë kapacitet që kemë. Po vullneti nuk mundesh me kontestu, pyti evropian këtu, pyti evropian të tërkun, është kjo qeveri vërtet e fokusume në zbatim të agendës evropiane. Nuk kemi të knaqër me rezultate, po nuk është që na po i friksohem me hy në Evropë. Mos e thuj këto për këtë qeveri. A ka qenë kështu nëjherë, a mund tjetë edhe në tarve nëjherë, thuje, s'ka dërt, po jo sot. Po punojmë me shku ka statusi kandidatit. E dëshirojmë me apliku kur është një kohë optimale për këte. Edhe në vitet ndihma gjithë juve. Unë e mujmë i thonë edhe diçka. I qënët bejes, po s'kom desh me thonë ta. Kanarë jenë taku me deputet. A di që na kanë thonë? S'kan lidhe, tha deputet. E qka të ndohë, tha. Kosovo beje. Nuk janë të i lezu materet, nuk janë të i lezu materialet, nuk janë të marrë me temat, mirë është me ju ma në temë. Na kanë thonë edhe këta, tha, për fatë kështa, duri shumë, tha, ma shumë, tha, me ndimu, tha, para me kuptu qka të ndohë. Gojarisht, nuk e kom me letër, s'kom drejt me ja thonë emin, po ma kanë thonë, ta, dysa herë, nga një lutëm, shkoni punoni me parlamentin. E juj, që nuk po e përcjedhin dinamikën e juj, qeverisë. Kjo është e vërteta. Shqyqeni, për shemë, tash ku po flasim, lidhe nashme të qeverisë, lidhe nashme matë këtë marte, është në ndite një pike e rendit ditës, është adeshimi zonës Apostolova qeverisë venit. është vetëm për prioritetet e agendës evropiane dhe për zbatimin për detyrat që du t'i merr kjo qeveri. Nuk e di ku bëjnë të konstatime që kjo qeveri nuk pas ka qef vequ vendin ka beja. Nuk s'po di ku bëjnë burë që shpinë gjerë. Nëse, jo, si qo, a qaj është konstatimi, se vëzë ministrat, po në pengoj kanë me shku në beje. A që aty probleme? Po mirë, atër kalzoni burë. Jo, mirë e kuptova ku e paskit. Ja, vërtet, që shjo. Si qëni, në pej natyre, për ju thëmë mos pari, gudzimin e kom edhe qytetar, edhe njerëzor, edhe tjera. Jo, pse dikush në këtë vend, po menoj ka minal vendin e vetë mos me shku dhe i të bejesh. Ose mos me nimu vendit vetë me shku dhe i të bejesh. Nuk po e sho qëfar logike kjo me folë kështu.
Jo, për kunda që jem të bo bukur pun, bukur sakrifis, që me shku kabej, anë kohë dur, ju kësha sigurua në te, që gjdo në dihmeje, që mu je jepni, që të shkoj ma për para dhejt bejes, jemi për. Për kapjen e shteti i kapun, shihne raportin burë, e të regon raporti, këtë ti qëtë. Shihet që shosh gjendja e sfidave. Që 23, 24, 25, e shesat kapun jem. Kemi probleme, merem dhe ligje dhe me çdo gjë. Kemi probleme në Kosovë, plot. Kemi probleme plot merem dhe ligje. As po të pëlqen përgjigja? Kemi probleme merem dhe ligje në Kosovë. Faleminderit kryeministër. Për replik, zotri Albin Kurti, urnoni. Pikrish për shkak se jemi shumë larg antarësimit në Bashkimin Evropian, është kollaj me qenë për antarësimin në Bashkimin Evropian. Sa ma ofër që vim tek antarësimi në Bashkimin Evropian, do të shfaqen grupet e interesit që s'ju konvenon Bashkimi Evropian. Zotri kryeministër, në prag të antarësimit në Bashkimin Evropian, ju nuk do të mund bënit një kontrat me kontër globalin që fare keni bërë. Unë nuk po them që ju friksohni të shkoni në Bashkimin Evropian. Nuk po them as që nuk doni të shkoni në Bashkimin Evropian. Po du të them që kur të vim pranë antarësinë në Bashkimin Evropian, grupet e ndryshme të interesit, edhe qeverisja e Kosovës do të ndodhen në konflikt interesi. Nuk është rastësishme që Kroacia nuk e ka quar kryeministrin e vetë në burg, kur ka qenë 15 vjet larg antarësimin në Bashkimin Evropian, por kur ka qenë bukur afër antarësimit në Bashkimin Evropian. Ne edhe duket 7-8 vjet, 10 vjet nuk hym dot në Bashkimin Evropian. Prandaj është ky komoditeti ku të gjithë janë për Bashkimin Evropian. Këtë po them, s'po them që ju friksoni, as nuk po them që ju s'doni. Veç po duhet të them që çush është kap shteti i Kosovës, kapësit e shtetit nuk do të kenë interes për të hyrë në Bashkimin Evropian. Kjo është e para. E dyta, nuk më përgjigjet në pyetje. Është shumë e thjeshtë, edhe vendimtare. A është shteti i Kosovës i kapur? Nëse nuk është, në cilën datë u qka. Shumë thjeshtë është kjo. Edhe kur të afrohemi ka bëje, të hymë bëje, kjo do t'jetë lëvizje majta, se ma djahta s'ka ku shkën. Me 10% tatim nuk ka ku shkën ma djahta. Të më tash 5% ose 0, nuk është e mundshme. Si thët një fjalë ironike, britanike, veç se vdekja edhe tatimet janë të pashmangshme, për të parën si jemi të sigurt. Thët, nuk mund të bëjmë të... Faleminderit, replik 2 minuta veç keni pas. Shkojmë me rend, fjallën e ka urnoni kryeministër. Tani, këto ditë ka qenë një debat për ambientin. Edhe ishte një zyrtar suedesh. Natyrë më të bukur se në Skandinavi, s'di që ka, edhe folëshim për ambient, edhe për e thëmë, thash, a bënë me ju vetë, diçka, thash, që kjo vedia juj për ambientin, a e keni pas ton jetën, a ju ka arë ma vonë. Disha për i këtyre veneve, i kanë kryjë do punë një etapë. I kanë qelë do venet punës që është zhvillu, e kanë do të ambientin, i kanë kryu do parametra, e pastaj ku i kanë kryu shto urgjenca, kanë fillu me menue për gjelber, për aer, për dieta, e ku për dion. Po njëherë kanë kalu në për zhvillim. Pse po e foli këta? Si që në Kosovë, plot gjana që ndojnë, nuk janë standardet bëjsh. Plot kompani, plot investime, plot rëthana, se si kur tishim, as kishim folë për to atër. Po na jemi bukur larg antarësimit në beje, edhe s'kem pse më ju friksu që tash është me i kalzu popullit që kjo klasë politike putut kanë. Hiç mos i tram klasën politike. Këtë keme hymë beje, kemu knaq, ma mirë është për ne me hymë beje ma shpejt, edhe let na i nalin atëherë që to farë kriteret e punës që na po i bojmë shatë. Cilat do të qofshin. Kontur global, shiqom, e kem përsëritë në të kalumë në po foli dhe njerë. Në presidenti Trump, që tash, i ka rikëthyje si resurs strategjik që myrin. E ka rikëthy. Unë e di që kontinenti janë e ka hek. Po nuk është bota në fundit në ekonomi veç Evropë. E ka rikëthy, ka dekret, e ka rikëthy që myrin resurs strategjik. Ka artikuj, ka publikime për këte.
Shqyqoni, na po dojmë e na dika, se shmujme na e kështu ku jem. Ashtë tjedi ka për Albin. Shqyqo, unë e kom marrë këtar qeverije prej një maj shtatorit e kom marrë 2 majt ashtë di sa kon data. Unë për një maj, për i maj jam të një mu edhe një gani pyt një shonët e rëndë dhe të ligjit, a jam ka ju një maj që t'i ushtrojnë funksionet në bazë mandatit vetë. Nuk e kom peqti shteti në i farë behone që manë e më shantazhan, e më kushtzon që unë e mos me përkrarë endin e ligjit. Nëse e ka dikush një që ka të do koft, le ta qëtë bura, gra, qika, a ke një problem që fa do natyre. Nuk man Hashimi, nuk man Kadria, nuk man Albini, nuk man Abdullaja, tjetëre, Hiç, mëse mani kur një s'muni me maj. Po, që ato që kom hy në obligime, që atë biset, që atë partneritet, e din që e respektoj, do të respektoj. Faleminderit, Kryeministër. Fjalën e ka deputeti Blerim Kuqi. Faleminderit. Anel shëmëran veç një 2 sekonda hajde. Faleminderit kryesuse. Kjo interpelancë normalisht edhe tema për këtë interpelancë është e rëndësishme, lufta kundër korupcionit edhe korupcionin në tërësi, po ajo që nuk është në harmoni me temën është raporti. Në deri tash nuk e kemi ditë as pak për fjala për cilën raport është. Edhe iniciusja e kësaj interpelance, 90% të prezentimit vete pati për një raport. Bile fatmirësisht tash u bëm edhe me 2 raporte. Nuk patëm raport as nga iniciusi e as nga qeveria, tash e kemi edhe 2 raporte që është gjë mirë. Po sa e përket korupcionit, ata që din pak shka është qeverisja dhe kompetencat e një qeverisje, do të me pas parasysh disa elemente. Në zyra e auditorit të përgjithshëm është organi ma kredibil që ka të bëj me çështjen e luftës së korupcionit. Edhe me sa di une, rekomandimet e këtij organi janë duke e zbatuar në qeveri me përpikni. Pra rekomandimet e auditorit të përgjithshëm, apo zyrës e auditorit të përgjithshëm, qeveria është duke e implementu me përpikni. E dyta, në raport edhe iniciusit e raportit thanë ka ndërhyre në gjysor. Po çfarë ndërhyre ka në këtë gjysor, po të kishte asnjë minister nuk do të ishte as më huetu, as me unis procedura për në aktgjykim. Pra, po të kishte fuqi, ose po të kishte ndërhyrje, kjo qeveri në gjysor nuk ishin me ndodhë këtë raste. Ju e dini me rastet e ministrave, edhe pse s'kanë bojnë për vërmëtarin e tyre si ministra. Elementi i tretë është, edhe kjo është shumë rëndësishme, rritja të hyra vetenake. Nuk mund me ndodhë në një qeveri të korruptume me u rritë tyrat për 20%. Është e pamundshme kur qeveria ka rritje të korrupsionit, e rritjen edhe tyrat. Qeveria ka rritje të tyrave kur, s'pako është dasht me qenë ashtu, kur ka ullje të korrupsionit. E sidomos në dogana. Elementi tjetër që është me rëndësi edhe iniciusit e din këta shumë mirë, janë 29 ligje që qeveria ka pru një pako të tërë drejt kuvendit që kanë bëjnë me këtë fush. Pra qeveria është duke kry punë në vetë, s'paku trendin e ka shumë të mirë. Qëfar do të botë në të armën, nuk e dim se nuk jemi faltor. Po ka të bëj edhe me një temë interesante që para 2 dite e kemi pas. Para 2 dite e kemi pas shërtimin e raportet vjetor të organit shërtues të prokurimit, të OSHP-s. Iniciusi i këtij debati as një fjalë se ka thonë. A ky organ, që kjo OSHP, është organi më i përfolur në Kosovë, sa i përket korrupsionit. Para 2 dite, as në emër të grupit, as i deputet, në këtë kuptim nuk e kanë thonë as një fjalë. Kom fitu përshtypjen
që i nisusit nuk do me luftu korupcion, po do me hynë luft me Ramush Haradinajn, si kryeministër. Okej, për të parën në qofë se ka ndërmen me luftu korupcionin, na keni këtu edhe së bashku mujmë me bo dishka, po shpresojmë së bashku edhe ma shumë, kurse sa i përket luftës me Ramush Haradinajn, sarte keni tupën. Ju a doni me luftu korupcionin a Ramushin. Për Ramushin e dini që e keni në start tupën. Disa kolegë të tjerë, të cilët kanë qenë në propozita, s'paku e kemi ende të fresta në kampanje. Faleminderit deputet, fjalën e ka deputeti Milaim Zeka. Faleminderit kryesuse, e para deshta me ju drejtu kryetarit të opozitës me një pyetje Albin Kurtit. Sinqerisht kam prit Albin kur ke dalë në foltore që distancohesh pej shprehjes deputetës partisë tone që 3 herë i tha kryeministrit po rran. Me dalë një deputet i nismes, Albin, e me të thonë që po rran, unë distancohem prej deputetëve të mi. Edhe plus, më falë, plus asoj që po diskutojmë për një raport që fare nuk i përket kryeministrit. Me dit, më falë, kryeministri ju kallëzoj me dokument që ju po rrani, sepse ashtu ju bo fjallë me një raport shumë të vjetër, po s'ka rëndësi kjo. Ne kemi luft politike, por me ditë që unë e marrë vota, se i thamë kryeministrit po rranë, rafsh 20 herë që tash i thamë po rranë. Se kam unë e frigë, edhe mosha ma i ri, edhe kështu nuk ka problem. Po ma merë mendja që nuk ashtë mirë me u fy, ashtë mirë me diskutu, e para. E dyta, tjeni shumë të bindur ju deputet e parlamentit, pozit e opozit, që ka shumë mundësi që edhe kryeministri, edhe Dhurata Hoxha, para se me morë raportin, ndërkombëtar këto raporte javëqojnë disa qarqeve të ndryshme në Kosovë, e disa gazetarëve mercenar, sepse kemi eksperiencë kur prokuror dhe hetus të policisë, për mjë bo gjygje publike njerëzve, mas pari avdërgojnë gazetarve, e tani pola që ashtë në pytje i merë ato raporte. Sa i përket qështjes, a me do dorëheqje ministrat të cilët janë nën akt akuz. Hajde ta fillojmë nga shembulli unë personal. Sa deputet jemi nën akt akuz, hajde të dhomë na dorëheqje edhe këqyrni që ko me metë parlamentit të ngallë. Po, krejt thot të fillu prej Dardan se i divët e poshtë. Dardan ta përmena emnin pra. Mirë, na kemi deputet që janë në akt akuz. Unë jam ko 4 vjetë të gjysë në akt akuzën e Uleksit. Por, du të thamë edhe një diçka. Sa i përket dhomës dëshmive që kryetari i opozitës e paraqiti, na e dim që ajo dhomë është vjedhë në bashkëpunim me ndërkombëtarët. Dhe na e dim se nuk ka polic, nuk ka gjykac, nuk ka prokuror, që nuk ka kalu në përshoshën e ndërkombëtarëve. Amo që kryeministri se ka jaran prokurorin aktual Albin, unë e të garantoj, se mi pos kë në i gjykac hitë se këshin liru e në verhasonin për akt akuze. Po, ju që s'do në shta kryeministri, po alo si ka ordërani, se që tash është i rinë qeveri, alo si ka kryu ato rjetet e kontakteve. Që Hashimi Kojarona, i kam minutat e... Urno, Milaim Zeka. Matje, bravo, gjosht. A me vazhdu, do thot
që këtu është kriju një sistem marimon, me që dikun me punu për mu, kjo është e vërtet, unë e pajtoj me juve, po që kryeministri ka rrit me boj aran shefin e policis 1, ta kyiz 2, edhe kryprokurorin 3, këto harrone se s'kam rria s'ko me orë dhe rani, sot është mandat kryeministër. Sa ta stilsho Hashimi? Harruat varbune, Hashimi gjollë me tilshu ata, harro. Krytori parlamentit, është qëtësu se kur krytori parlamentit në foltore thot, hetust që i hetojnë krimet ekonomike janë me orë në dorë të 50.000-60.000 euro. A i do të mja tho emrin. Jo une, se tani pehov në Albin, neve për nga gjuhë në shpinë. Jo s'kam qa mja tho, ja thu te, regjë, që për ta përmeni të emrin, dhe le të janë foltore. Ashtu, ja thot regjepsil. Krejt në fund do me orë të esenca e këti debati, për me mbështet që është debati mirë. Në gazetari, marrëm nita e kam sut pak të në pej BBC, se jo në shkolla këtu ku ka qenë, në gazetari thuhet, duhet ta kontrolosh atë që ka pushtet. Lind pyetja kush ka pos pushtet real në Kosovë. Krejta e raport që e kanë bo ata ndërkombëtar, fort mirë është bo, veç me një adres 100% gabushme. Veç të kishin drejtu raportin të Euleksi edhe unë miku. Krejt thoqet e zeza këti veni ja ka bo në miku edhe Euleksi. Me korupcion, me krim, me foqet zeza, os kish mujt Aleksandr Lumezi, me u zjedh edhe 1.000 vjet, kry prokuror pa aprovimin ambasadave perëndimore të Euleksit edhe Hashim Thoqit. Harroat pun. Rafsh 10 dit pa e shkarku shefin e akyiz bashkim smoken mund ndërkombëtar në restoran ka thonë e hangër që kjo shkoj. E një me e hangër tani, shkoj. Këtu është krejt kuloqin ndërkombëtarve. Une pju tham informacion, kam raport me shkrim, ja dorëzoj kryeministrit. Raport sekret. Kryprokuroria e Euleksit, zonja Arnall, për pos që ka bo marrëdhënie intime, me një politikan, se s'po guxoj me përmend fjalën seks, për pos që ka bo marrëdhënie intime me një politikant kalibrit lartë në një villë në Brezovic, i ka thonë futja Fatmir Limes. Ty bon lezet në krevet, ty thonë futja këtë, ty thonë asoj futja Fatmir Limes. Ndërprej fjallin, Milaim, ndërpreja fjallin. Ndërpreja, ja të lutëm. Ani atërë vazhdo, po mos kështu me fjallë. Po se opozita kanë qef veç Ramushin edhe qeverin me shoh, ju nuk doni me ditë vërtetën. Ju në njërë absolute si një... Jo, ti nuk do... Jo, konferencë për media thërni ju, unë kam veç foltore në parlamentit. Krejt krimin e organizum, më falë, dile kalzoni kush ja ka pagu juve zyret, kalzoni për i qkofit, financohet levizjave të vendosje, kush i financon partit politike. Prandaj, dile dhe kalzoni që raporti cili drejtohet qeverisë Kosovës është raport që duhet të drejtohet mas pari Euleksit edhe Bruxellit. Mos na shesin palovra njerëzit të cilët janë vetë përfshim edhe në krim të organizum e me bo pasaj raportit krimit. Kjo ishte esenca ime. Dëgjo, nuk mundemi ne me u shpreh njësoj, nuk mundemi na me qenë gjithë demagog dhe hipokrit njësoj. Dikusha hipokrit i kamuflum, e demagog i kamuflum, dërsa une jam aj që jam. Dhe une di që ka flasë, sepse kam përgjithsi me fol para qytetarëve të Kosovës, dë vërtetën se kush e ka ndërtu sistemin e krimit dhe të korupcionit në Kosovë. Sa i përket gjykatav 1, prokuroris 2, policis 3, fojnë dhe krimin ekskluzive kanë vetëm ndërkombëtarët. Folin e ambasadorë, shumë nderuar i respektum kundër disa mediave, para 2-3 ditëve që thanë pse mediat këtu po folin kundër serbëve. A kur të folin mediat kundër neve, kur quen mediat mi bo paqovër gjykatësit, na heshtëm.
Sot që na jemi në këtë foltore, ka qenë duke mbajt një seancë ku 2 policë për nga 10 euro i kanë qunë në gjykat. Për nga 10 euro. E shkoni këqyrni lonë në gjykat që njerëzit kanë miliona burqe e korrupcion e si prej kërkush. Prandaj është mirë që kur flasmi, në qofë se kem guxim me full drejt. Në qofë se s'kem, atëre qështu, po flasmi deri në mëngjes. Faleminderit kryesues. Faleminderit, Milaim, po një me edhe dje edhe sot nëse të pro me fjallë banale, pa nëse zoti kryeministër e ka fjallën, hajde. Mendoj që shiqoni të raportet, raporti i progresit, ose i vendit që quhet, raporti për vendin, jep lëshim për disa përparime në rend e ligjit në Kosovë. Nuk e bojnë për atër tonin, e bojnë që nështë edhe ka ndodhë, bëja. Jep edhe sfidat, jep vështirësite. Edhe kë dokumenti që keni ma heret, është po ashtu transparent. Arsyeja e transparencës është se sot në Kosovë s'mu e rend kërkon, as për gjendjen ligj, as për gjendjen gjyqësor, prokurin, policisë, gjithë na jetojmë këtu edhe beja jetojmë këtu. Po ndërlidhëm pak me këto që tha kolegu Milaimi, një nga ka shku jetë ato i ankut e tjerë. Njere të unë miku, jo të gjithë nërë me kanë qenë kundër nesh, po na i kemi pri dika, i kemi qua ta dika, ta shpo ankuëm edhe në uleksin, po edhe në uleks nuk kanë qenë gjithë kundër, kanë ardhë plot njerëz me vullnet, nështë me përkra këtë vend, edhe tani jemi në qeshor, ti viti, jemi veç na, veç Kosova. Pra që ki e uleksin, a që ki mo dikan që mbanë përgjësi për ende ligjë në Kosovë. O shumë me rënësi që t'jemi të vedishëm, pra që i mbajmë krejt përgjësit në vend. Këshilla ime, ose mendimi jam, se unë e këshilla s'muj me dhonë, po mendimi jam është që duke minu nga egzistusja, nuk e ndimoj mjaftushën vetën. Ndoshta është mirë me identifikue, qoftë kuadrin e mirë, ata që kanë sukses, qoftë arriturat e sistemit tonë, drejtësisë, trajnë dhe të ligjit, qoftë mundësit që na mujme ndimu ata, po edhe, po ashtu, po flasë edhe njëherë, edhe me provu me pas një fillim, pa pengesha. Pa pengesha, pra me hek, do hipoteka që se lojnë gjyqësorin, prokurin e tjetë me esë. Unë jam thelli i mendimit që ky parlament është mirë me mbyllë historinë e akta akuzave për deputetet, për shkak se nuk shkojnë dyjat, edhe akta akuzat edhe deputetet. Edhe drejta deputetit, në tema me kundërshtu e ku dion, nuk bashkëtojnë në rregull. Pa dikun du të me dhane epilog. Ky parlament kësaj pune po flasë për ato kundërshtime, për ato akta akuzat që lidhen me kundërshtime politike. Është mirë me nalë njëherë se po shkojmë pak u dhi, tu e kryu një proces që nga shkaktot dome dhe nga pengon me eqë. Njëjtën ko është mirë si vend, po flasë dhe herë, me pas kujdes, shtrirja e juridikcionit të Kosovës në gjithë vendin, arritja në gjithë pjesë të atë dhevë tonë, e kërkon një farë zuarësie tonën, një farë menqënie tonën, po enat për të arriturat, mujme i marë tash, po une për shamull fitoj vota për punë që i këmë bo për 20 vjete. Të punojmë sot, edhe nëse si këthejmë votë me herë, kanë me nga qëllu dikur. Mas 20 vjete, a mas 30 vjete, dikush ka me fitu për tyne. Po na duhet, po ashtu me mujtë me i bo do punë, që nuk kem nevoj me i përkthy me një herë në votë. Sepse ata që janë kundër nesh edhe ata nuk rrinë. Edhe ata i krynë punë të veta në mënyrë më të mëshme të mëshme. Faleminderit. Po, ju siguroj, ju e dini që ka ndodhë
shkëmbimi I letrave, do t'i keni zyrtar ato letra, EU-Lex nuk kushtron funksione ekzekutive në Kosovë. Merë pjesë në monitorim, caktum, po edhe monitorimin edhe çdo funksion e ka vetëm nëse e thirr Kosova, edhe për këtë arsye prej mesit qershorit duhet me u përgatit gjithë, me e kuptu gjithë, që krejt përgjësin këtë vend I mbajmë na, njerëz të Kosovës. Falenderit, fjallën e ka zoti Haxhi Avdyli. Nderuar deputet, në raportin e progresit të cilin e kemi pas para vetës para një kohe, nga 92 faqe të cilën e kishte të shkruara, 76 herë përmendet mos luftimi I korrupsionit apo lufta e hershme e korrupsionit si dukuri. Dukuria e korrupsionit është edhe aty paraqitet që është shumë e përhapur në gjithë sektorët, por ne dim që qeveria mundet ta lufton korrupsionin kur e ka brenda saj, po ajo krijon mekanizma për luftimin edhe në sektor tjerë. Është sekret publik I gjithë ditur që korrupsioni më eklantant është në prokurim dhe ka ndikime dhe përfitime individuale grupore përmes tenderave. Kjo është sekret publik I ditur dhe I folur gjithandej. Por nuk ka bërë kjo qeveri sa duhet, ose me thonë pak, edhe sa për të dukur që po lufton korrupsionin dhe keqpërdorimin. Fatkeqësisht, kjo qeveri është bërë jo luftuese korrupsionit, por në disa raste edhe qerdha apo mbrojtje e korrupsionit, edhe pse mund të themi që përveç keqpërdorimit paras publike, emrimeve, t'jashtlishve, kjo qeveri po bashkjeton edhe me ministra të cilët kanë aktakuzat ngritura, edhe pse këto aktakuzat nuk kanë të bëjnë ndoshta me qeverinë e tanishme, po janë aktakuzat ngritura. Si pritet që këta ministra ta luftojnë keqpërdorimin e pozitës zyrtare dhe korrupsionin të varësve të vetë, derisa vetë janë të hetuar, janë duke me aktakuz. Dhe si ka me marë masa ndaj atyre zyrtarëve, tullet, kur ministri si numër 1 digasterit mbrohet nga shefi I qeverisë. Pra kemi pas praktikat mira në qeverinë e kaluar, kur janë shkarku disa nga ministrat e hetuar, e dini rastin e ministrit shëndetësisë Ferit Agani, I cili ka qenë vetëm në hetime, pastaj ministrit Jablanović, por kjo praktik nuk po vazhdohet më të tje. Si duket, kjo qeveri ka vendosur bashkëjetoj me korrupsionin dhe krejt kjo edhe nga mungesa guximit, por edhe për ta mbajtur stabilitetin qeveritar, sepse I duhet që disa nga vendimarrësit të cilët vendosin për ministrat më shumë se sa vetë kryeministri, për në disa raste si që është rasti I disa ministrave si ministri Besim Beqaj e Luka. Prandaj ne sot nuk kemi nevojë shumë për retorik, për mes letrave, fjalimeve, rezolutave, strategjive, por kryeministrit na tregoj edhe neve dhe tërë opinionin, a keni vendosur që të vazhdoni të punoni me këta ministra të cilët janë hetime, dhe do t'ja nisni ta luftoni korrupsionin nga oborri juaj. Aty do të tregoni se keni për një me luftu korrupsionin dhe njerëz të hetuar. Nëse jo, atëherë si do t'ja arsyetoni qindra vartës të këtyre ministrave nëse nesër do të kenë keqpërdorime apo raste korruptive. Në këtë raport të cilën na I dha kryeministri, falenderit që u mundu vetëm na I dorëzu takimet e nivelit lartë për sundimin e ligjit, në një vend e lexova për atë sa kohë, se s'pa taku krejt, shkruan për disiplinimin e prokurorëve, ku kemi edhe zvoglim pagave deri në 30%, por unë kam frikën që ky disiplinim I prokurorëve nga Këshilli Prokuroral e mekanizma tjerë, mos është edhe disiplinimi I prokurorëve edhe për mos ndjekjen e rasteve të rëna të korrupsionit të cilat I kemi në qeveri. Prandaj ne duhet I disiplinojmë prokurorët
nëse ata nuk punojnë, po njëjtën kohë të stimulojmë që ata të kenë guximin, edhe pse në Kosovën e vogël secili njihemi me njëri tjetrin, por ta kenë mbrojtjen e duhur këta prokurorë që ta bëjnë ndjekjen penale edhe të rasteve më të rënda të korrupsionit. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Fatmire Kolçaku ka fjalën. Ju falenderoj. Kur flasim për temën e sotit, ne nuk mund të bëjmë ta quaj prerje cezariane dhe të themi mirë, kjo qeveri ka fillu prej ditës zero edhe krejt çka ka ndodhur përpara nuk është temë e këtij debati, sepse gjitha pasojat i vujnë edhe sot qytetarët. Për më tepër që kryeministri vjen nga një subjekt më i vogël në këtë qeveri, por bashkë qeverisë me një subjekt tjetër i cili me vite të tëra ka qenë pushtet, prandaj ne kemi plotësisht të drejtë të gjykojmë edhe nga ky këndvështrim dhe krejt masa që po ndërmiren aktualisht për luftimin e gjitha dukurimet negative edhe nga e kaluara. Këtë do ta filloj pikërisht vetëm me një fakt, që me qenë se sferën e shëndetësisë për cili shumë më tepër, ta them pse po them që pasojat i vuajmë tani. Pe marrë shembull vetëm një rast që tani shumë në qendrën klinike universitare janë ndërprer operimet për shkak të mungesës së anestetikut fentanil, i cili fillimisht është marrë me çmimin 0,37 cent dhe pastaj është marrë me rrit çmimin në 0,97 cent dhe përfundimisht në vend se të paguhen 71.727 euro, është pagu 213.000 euro e 213.000 euro. Do thotë rritja mbi 150.000 euro për të njëjtin produkt si pasojë ka qenë që qytetarët kanë vujt mandej për mungesën e shumë barnave tjera të cilat kanë mujt të sigurohen vetëm nga diferenca e kësaj kostoje. Do thotë që e kemi pas edhe një raport vonë të paraqitur në media nga një institut Columbus, i cili ka paraqit fakte të cilat edhe ne i kemi ditë, por vetëm që i ka paraqit në mënyrë të përmbledhur, ku ka pas raste të keqpërdorimeve, të blerjes së barnave dhe produkteve tjera, jo vetëm 100% meritje, por dhe deri 2000%. Dhe këto janë afera korruptive, vepra korruptive ku njerëz e njëjtë vazhdojnë të punojnë në këto institucione. Çfarë po ndodh? Disa zyrtarë përkohësisht suspendohen, pastaj ose paguajnë gjoba ose rikthehen si të pafajshëm, sepse gjykata dhe sistemi i kapur i drejtësisë i zbarit lëndët me vite dhe bien në harrestë dhe qytetarë të njëjtit pastaj zyrtarë shpallen të pafajshëm dhe kalon në heshtje kjo. Prandaj kryeministri për të me jep prova dhe ministri tjera është të na tregojnë se sa njerëz të përfshirë në këto afera korruptive vazhdojnë të punojnë ende, sepse këto kontrata dikush i kanë nënshkruar në të kaluaren, ministrat kanë shku, nuk kanë jep përgjegjësi, ish ministrat nuk kanë dhënë përgjegjësi dhe ende nuk do t'jepin, sepse dihet që zyrtarët e lartë në këtë shtet nuk do t'jepin kurrë përgjegjësi. Disa zyrtarë të quaj që nuk janë shumë të rëndësishëm, ndonjëherë edhe gjobitën ose burgosen për një kohë të shkurt, por zyrtarët e lartë dhe kjo është arsyeja pse ne nuk e kemi ende liberalizimin e vizave që është dashur të ndodhë shumë herët, sepse nuk po luftohet krimi dhe korrupsioni në nivelit lartë dhe kjo është kërkesa e Bashkisë Evropiane. Do të thotë, çka të themi që një tabelë në oborin e qendrës klinike universitare thotë ku shërbimet e gastroskopisë dhe kolonoskopisë nuk ofrohen. Edhe këto janë afera korruptive, sepse nëse një shërbim disa vite nuk ofrohet, nuk servisohet aparatura, të lënë në dyshim që dikush tjetër pi orienton pacient nga sektori publik në atë privat. Dhe këto janë afera korruptive. Ku rezonanca magnetike prishet vazhdimisht në ÇK, ndërsa në shërbimin privat funksionon për më së miri. Dhe tash një aparatur e re që është dashur të dërgohet në Prizren, i ridestinohet në SHSKU, të them apo më mirë them në ÇKU, se është qendra klinike universitare dhe nuk jepet sqarim ku janë bërë investime në Prizren për atë aparatur, për vendosjen e asaj aparature. Dhe vazhdon një avaz i vjetër që kurkush nuk jep përgjegjësi për gjëra të tilla. Po flasim për sistemin e drejtësisë. Nuk del një qytetar të thotë që nuk është i kapur, sepse zvarritja deri në 8 vite e landëve fletë që si gjyqtarët nuk kanë guxim sepse janë në ndikimin politik.
edhe gjyqtarët dhe prokurorët. Do thot, nëse seriozisht kjo qeveri e ka, duhet të alokoj buxhet shumë më të madh, t'ju jep garancione gjyqtarëve që mund të veprojnë dhe prokurorëve në mënyrë të pavarur. Sepse duke ditur që ndikimi i politikës është aq i madh, ne e dim që edhe shumë vite nuk do të ketë çësje të dur nga gjyqësori dhe prokuroria në luftimin e aferave korruptive. Prandaj, thënë shkurt, ne për këto muaj nuk kemi vrejt që një gatishmëri që t'i qasemi aferave dhe njerëzve të zhytur në korupcion të nivelit lartë. Kur je prova kjo qeveri që do të filloj nga ministrat, nga zyrtarët e lartë në përministri, të cilët kanë akta akuzat dhe hetohen, atëherë ne do të besojmë që qasja do të ndryshojë. Falenderoj. Faleminderit, zoti kush e ka Topalli, ja? Zoti Topalli ka fjalë. Regjia. Faleminderit, i nderuar kryeministër, kryesues, të nderuara deputete, ne po diskutojmë për korrupsionin në Kosovë dhe mendoj që po pajtohemi edhe si pozit, edhe si opozit që në Kosovë ka korrupsion. Këte po e themi ne, po e themi edhe të huajt. Në seancën e kaluar është shqyrtuar raporti i KRPP-s dhe raporti i organit shqyrtues të prokurimit. Komisioni regulativ i prokurimit publik, i cili kujdeset për analizat për përmirësimin e sistemit prokurimit publik, apo jep rekomandime për ndryshimet ligjore, thotë që është duke kryer punën mirë dhe në raportin i cili ka 79 faqe lavdrohet gjatë gjithë kohës që po janë kryer të gjitha detyrat që i takojnë këtij. Në anën tjetër kemi organin shqyrtues të prokurimit publik, i cili në raportin e tij flet për shkelje jashtëzakonisht mëdha. Pra, si është e mundur nga njëra anë që KRPP-ja të thotë që gjithçka është në rregull, ndërsa te organi shqyrtues i prokurimit publik kemi vazhdimisht probleme. Në të gjithë të njëjtat probleme i kemi prej vitit 2014, 15, 16 e 17. Problemet të cilat shfaqen janë kryesisht projektet kushtojnë shumë, por nuk janë efikase. Pra, nëse kemi një projekt i cili kushton 1 milion, ndërsa efikasiteti i tij është vetëm 200.000 euro, atëherë këtu vjen erë korrupsioni. Kemi trajtim në mënyrë të pabarabartë dhe diskriminues të atyre që konkurrojnë, pra shkelja nenit 17, shkeljen normat e transparencës dhe krahasohen gabimisht tenderet. Pra, kemi gjithsej 553 raste të ankesave, prej tyre 322 apo gati 60% janë shpallur si ankesa të drejta. Pra, kemi 322 raste ku ligji nuk është zbatuar ashtu siç është dashur dhe ka vend të mjaftueshëm që prokuroria, policia për krime të rënda të ndërmarrë hapat e nevojshëm për shikuar se kush ka përfituar apo kush është përpjekshëm në mënyrë të paligjshëm të përfitojë nga këta tender. Ajo që dua të them, zoti kryeministër, është që nuk po funksionon sistemi. Problemi është që nuk ka bashkërenditje të veprimeve të KRPP-s, të OSHP-s, të policisë së krimeve të rënda dhe të prokurorisë, sepse pa bashkërenditje të këtyre, pa bashkërenditje të veprimeve të institucioneve, atëherë shihet shumë qartë që kemi një problem të sistemit. Ajo që unë pres nga kryeministri i Republikës së Kosovës është pikërisht që ta luaj rolin e koordinatorit në mënyrë që problemet cilat shfaqen në fusha të ndryshme ti bashkërendoj, sepse këtu kemi probleme në sistem. Nuk mund të luftohet korrupsioni pa u rregulluar çështja e sistemit dhe pa i kryer secila palë detyrat që i ka. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Dëmaliaj, ashtu s'është. Atëherë zonja Kajtazi ka fjalë. Faleminderit, kryetar, të nderuar deputet, kryeministër, ministër. Natyrisht që një temë me tillë si korrupsioni që është identifikuar si plagë e shoqërisë, nxit diskutime dhe debate për tek secili, por lufta kundër korrupsionit
paraqet njërën nga sfidat me të cilat në vazhdimsi përballen qeverita në kënd planetit. Një pjesë e qeverive të vendeve të botës janë në luftë permanente me këtë dukuri dhe me vendosmëri kanë arritë të minimizojnë përmasat e shfaqjes së tij në shoqëritë e tyre. Kategoria shteteve që sot janë përfshin nga kjo dukuri e ku bëjmë pjesë edhe ne si demokraci e re, logjikisht do duhej që të kishim më të lehtë përballjen, nga se posmundësisë për të pasë se si funksionon shteti ligjor, po nga këto shtete ofrohet për Kosovën asistencë në ngritjen e kapaciteteve për ta minimizuar përhapjen e korrupsionit si dukuri. Dhe po të përmblidhen të gjitha asistencat nga viti 2000, eksperiencat, ndihmat financiare, vizitat studimore që shtetet e Bashkimit Evropian dhe veçanërisht shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë ofruar Kosovës në luftë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ne sot do të ishim vendi me pak korrupsion në botë, por fatkeqësisht sipas organizatave kredibile botërore që përcjellin përhapjen e kësaj dukurie, vendi ynë rangohet ndër vendet që kanë të shprehur këtë dukuri në nivel jashtëzakonisht të theksuar. Vendi në të cilin vidhet dhoma më e sigurt e shtetit dhe nuk ndëshkohet askush, vendi që mezi arrin 2 miliard buxhet shtetit e qeveritarët akuzohen për qindra miliona të keqpërdorura dhe në fund lirohen të pafajshëm, vendi që institucionet kredibile ndërkombëtare i përmendin shuma parash të nxjerrura jashtë vendit në mënyrë të paljetshme përmes aeroportit dhe askush nuk ndëshkohet me të vërtetë e bën qytetarin me u friksu me të madhe. Juve ju kujtohet, kolegë të nderuam, para disa vitesh raporti progresit ka evidentuar qartë se në aeroportin e vendit tonë janë zënë shuma të mëdha parash që dalin jashtë vendit. Jam përfolur edhe emrat, por askush nuk është të rëndit nga kjo, nga se këto po bëhen lajme të zakonshme. Gjithashtu si vend me cikës zgjedhor në nivel lokal dhe nacional në kushte normale, nuk do duhej të kishim të shprehur korrupsionin në nivel kaq të lartë, pasi zgjedhësit do të ishin ata që në një farë mënyrë do ta filtronin edhe ata të cilëve u japin besimin në mënyrë që të na përfaqësojnë, e ne pak më parë pam se fatkeqësisht këtë vend e përfaqëson gjithkush edhe askush, prandaj edhe mos u habetni nga fjalime dhe nga rezonime të disa individëve, të cilët nuk din me fol ma shumë tjetër për pas me kamuflu problemin kryesor me banalitetet cilët janë mendësi e tyre dhe problemi ma i madh i nderuar kryesues është pse nuk reagohet në këto raste edhe lejohet që ky kuvend mu atrofu në mentalitetin apo në banalitetin e individëve. Është mirë me reagu në këto raste edhe muhabetet e tilla le t'i lënë vendet që ata dëshirojnë me i gravitu. Në fakt, korrupsioni nuk është rezultat i prodhuar nga votuesi, këtë dilemë duhet heq, edhe këtë duhet ta them, por këtë dukuri gjenezën e ka të partitë politike, të cilat pastaj e bartin atë në nivelet e pushteteve. Edhe në këtë rast duhet me kujtu edhe një herë gjithë juve vjedhjen industrialeve të votat për me fabriku rezultat edhe me fabriku njerëz të cilët nomenklatura, të cilët pastaj marrin përgjegjësi edhe natyrisht kur burohet nga një fabrikim i tillë, edhe puna ka me dalë e tillë. Nëse vjen me vjedhje, ki me vazhdu me qeveris me vjedhje dhe nuk ka qasje tjetër. Në fakt, në Kosovë ka dhe disa faktorë që kanë ushqy këte, të cilat në një periudhë saktuar kisha me i rëndit kësisoj, kishte një mungesë vullnetit politik bashkësisë ndërkombëtare për të implementuar standarde të mirëfillta zhvillimore demokratike. Kjo kushzu nga një varg faktorësh por dominues, ku natyrisht të ardhur nga substrate të ndryshme, nga vende ndryshme, nomenklatura ndërkombëtare ka sjell edhe kultura të ndryshme, të cilat ndoshta nganjëherë kanë reflektuar edhe vende diktatoriale, të cilët edhe nuk kanë qenë fort interesuar edhe me pas vend ku sundohet rendi, ku sundohet korrekt edhe ku dominon rendi edhe ligji. Mandej edhe administratat vendore janë rekrutu nga kjo strukturë dhe kanë mund me i shku prapa kësaj kulture. Një pjesë e elitave të mirëfillta politike u tërhoqën apo abstenu nga procesi, ato u ndodhen nën presionin e grupeve të ndryshme parapolitike, të cilat me çdo kusht donin ta merrin pushtetin për përfitime personale. Kjo u shoqëru me format më brutale kriminale,
ku nuk kanë mungu as vrasjet deputetve, as vrasjet kryetarëve të komunave, gazetarëve, aktivistëve shumë politik. Një pjesë e administratës ndërkombëtare hyri në partneritet me këto grupe, gjoja për t'i kontrollu, po ja që shpejtu jashtë nga paraja dhe u banën grupe të përbashkëta. Kjo strukturë tani më e forcuar ndikoi që privatizimi i ndërmarrjeve shtetërore dhe i pasurisë tjetër të keqpërdorej skajshëm. Nëse nga ky proces është llogaritur që të punësohet afër 40%, ne e dim se as 3-4% nuk është punësu me privatizimin e sektorit, prandaj kjo ka reflektu edhe në pakënaqësi shumëta, po dhe ikjen e njerëzve nga punësimi në këto sektore dhe natyrisht edhe lëvizjet e tyre dhe sektorit publik edhe në një farë formë edhe në nështrimit para partive për të arritë edhe servilizmi ndaj partive për të punësu në sektorin publik. Sektori privat i ndodhur në trysninë e oligarkisë korruptive, pjesën më të madhe të aktivitetit e zhvillon në mënyrë informale, kjo bën që ai të mos jetë regjenerues për mbijetues. Ky sektor nuk është atraktiv për kontingjentin e të papunëve, nga se nuk kontrollohet nga shteti i cili do duhet kërkonte respektim të ligjit dhe si tillë duke qenë diskriminues në paga edhe në çështje të tjera ku edhe rrit problemet sociale. Një pjesë e rrjetit të shoqërisë civile kanë shërbyer si filiala të pastrimit parave të efektivave korruptive të UNMIK-ut dhe të vendorëve, e kjo kategori ka mbetur tani pafund dhe natyrisht edhe këta ja kanë mësy me të madhe partive, prandaj si të tillë prej nga kanë prijardhin edhe vazhdojnë të punojnë. Pak a shumë kjo është njëra nga fotografitë e zëmta të vendit tonë, si demokracia e re në Evropë. Natyrisht se kjo gjendje krijon premisa të reja të implikimit të strukturave kriminale, duke filluar me trafikim me njerëz, trafikim me armë, narkotik e tjera. Dhe perspektiva demokratike natyrisht se është e cënuar skajshëm nga këto gjëra dhe për fat keq në Kosovë pastaj na dalin edhe rryma ekstreme të cilat mundet edhe me nxit edhe dikush tjetër. Për ditë më shumë krimi e korrupsioni po zgjat këmbët edhe në institucionet e pavarura të shtetit, në agjenci, polici, prokurori, gjykata, kujdesin shëndetësor, arsimin, kulturën, madje edhe në disa projekte të cilat ne kinse u dedikojmë heronjve në ngritjen e memorialeve të shumta që nuk përtojmë të shkojmë për kulemi, ndërsa në anën tjetër i zhvatsim parat të cilat ndahen për ato memoriale. Lufta kundër korrupsionit është komplekse, ajo kërkon një mori veprimesh, arsimore, kulturore, politike, kur një pjesë e madhe të cilave do të bëroj edhe nga ky vend apo nga kuvendi. Gjithashtu nga ky kuvend duhet të bëroj një sistem i cili bën regjenerimin e qelizës demokratike që thash ajo edhe njerëzve që përfaqësojnë, edhe njerëzve të cilët marrin guzim të flasin dhe njerëzve të cilët duhet kërkojnë llogari dhe zbatim të ligjit. Në këtë mënyrë, duke kërku respektimin e ligjit, ne i hapim rrugë ardhmërisë së vendit. Në të kundërtën, duke ndëshku apo edhe friksu ata të cilët guxojnë ta drejtojnë gishtin nga krimi dhe korrupsioni, siç e kemi edhe në raportet e avokatit popullit vite më parë, kur dëshmitarët lëndohen në forma të ndryshme, kërcënohen, ndoshta edhe likuidohen, ardhmëria e fëmijëve tonë edhe këtij vendi jashtëzakonisht është e cënuar. Vetëm me seriozitet mundemi me ju qas këtij problematike, në të kundërtën veç i shërbim kultivimit të kësaj dukurie negative. Faleminderit, fjalën e ka zoti Sami Kurteshi. Zoti Adem Mikullovci. Po. Zoti Mikullovci, pra. Jo, mos, Sami, lutem. Jo, nuk du, jo. Mirë, po Gjelalin e ke lanë në fund. Gjelal Sfesja ka fjallë.
nderuar kryeministër, të nderuar deputet, të nderuar qytetar, sot kjo interpelancë po mbahet për diskutu për nivelin e krimit dhe korrupsionit niveleve të larta. Prandaj edhe po bisedohet për raportin e 3 ekspertëve të Këshillit të Evropës. Pavarësisht që po tentohet që në fillim u fshehet ashtu mu minimizu rëndësia e tij, megjithatë, unë do të fokusohem vetëm te kjo, do me thonë të krimi dhe korrupsioni niveleve të larta. Kryeministri në fillim të fjalës tij na tregoi edhe për mënyrë statistikore për luftën e krimit, por me thonë të drejtën, sot nuk është temë debati se sa hajna druve apo kriminal të vegjël kanë pësu nga apo janë ndëshku nga sistemi i drejtësisë. Unë po du me fol vetëm për një rast, i cili ka lidhje drejt për drejt me qeverinë aktuale, e kjo është emrimi apo kthimi i Nejat Krasniqit në Ministrinë e Infrastrukturës, e cila udhëhiqet nga një ministër që vjen prej subjektit politik të kryeministrit. Do thotë, ne e dim që Ministria e Infrastrukturës ka buxhetin më të lartë për sa i takon investimeve kapitale, dikun pak nën 300 milion euro. Edhe të emrohet, apo të riemrohet, si drejtor i drejtorisë prokurimeve publike, aty ku shumica e parave të taksapaguzve tanë janë, një i dënuar për, si thuhet këtu, kesh përdorim të pozitës dhe autoritetit zyrtar në bashkëryrje. Pastaj edhe të gjykohet për marrje të rishfetit dhe lidhje kontrateve të dëmshme dhe i njëjti person nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë të caktohet si drejtori i drejtorisë prokurimit në Ministrinë e Transportit dhe Post Telekomunikacionit, ministri e cila tash po përflitet për 53 milionshin e që është dhënë Behtelenkës. Mendoj se është dëshmi e mjaftueshme për mungesën e vullnetit të kësaj qeverie për me luftu krimin dhe korrupsionin në nivele të larta. Unë nuk e di, zoti kryeministër, se si politikisht, moralisht, po dhe juridikisht mundi me arsyetu ricaktimin e këtij personit në një pozitë kaq të rëndësishme, kaq delikate, jo vetëm politike, po dhe ekonomike, dhe potencialisht të vazhdoni ta dëmtoni buxhetin e Kosovës, i cili dorën zemër po plaçkitet në vazhdimsi edhe ta shetutje. Në qoftë se ju nuk merrni masa ndaj këtij rastit, atëherë kjo është edhe një dëshmi që ju nuk jeni të gatshëm për të luftuar krimin dhe korrupsionin në nivele të larta, por jeni të gatshëm për me i shfrytëzu këta persona për, si që thuhet në zhargonin popullor, dilla tarshëm ekonomik. Unë me veti këtu kam dosjen e gjykimit të këtij personi, do të thotë dokumente zyrtare, për shembull, këtu është gjykata themelore e Prishtinës, gjykata e apelit, gjykata kushtetuese, të cilat të gjitha një pas një kanë vërtetuar se ky person është i përfshirë në afera korruptive, edhe dyshohet për përvetësim, është dyshuar për përvetësim të 180.000 eurove. Në qoftë se kryeministri na dha një raport për punën e tyre, unë po du m'ju dhënë kryeministrit këtë material dhe pastaj të shohim se në një afat shkurt çfarë kryeministri do të ndërmarrë. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Haradinaj ka fjalën, kryeministri. Se për rastin fjalë, zotri Nejatin, të gjithë kemë dëgju e dim proceset që ka kaluar. Mirë po ka diçka që po ashtu na ka qitë në situatë çfarë jenë, është një vendim i gjykatës me e kthy në vend punës. Se gjoja padrejtësisht ju ka mohu atij, ky bën pjesë në kategorinë aty në njerëzve që nëse se merr në vend punës rrogën kimi jep prap. Merr me mend pra, tash gjykata e vet e kanë kthy këtë njeri në vend punës. Nuk është përzgjedhje e re e dikuj,
po është këthem se ju ka bëhe pa drejt ku di unë tjera. Tani, kjo është një realitet që kem. Une, është në regula shështë, e kom zërë me thonë që ndo formë, por është që kjo është situata, që kjo është e vërteta, si pas informata që kam unë, se ka qenë, ju e dini, publike kanë qenë këto proceset, edhe gjykata e ka këthy këta në vend punës. Tash, si do të... Jo, Jo, ju lutem informone veç. Urna? Qyna, na jem të informu, unë të këtë informone dhe kam. Po ju lutem informone dhe ju ashtu që shpo thomun. Nëse është, të regoni. Urda? Qëni, ka një gjukat që e ka këthy një e në punë. Nuk e di cila është. Jo, ju lutem. Nikoni, vish një sekund. Gjyqi, gjukata ka këthy, besoni. E gjoni vete kini, nëse dani. Urna, gjilar. Replik, Zotis Fesla. Regjia Zotis Fesla. Shtype se se ke shtyp atë. Zoti Kryeministër, unë ju dhash një dosje me dokumenta zyrtarë. Nuk kemi nevoj, më duket, thash, apo dyshime tjera. Do të thotë kështu, ne mund të kemi një marrëveshje gentlemane që për këtë çështje diskutojmë pas 2 javësh, për shembull. Ju informoni, ju keni shumë zëvendës kryeministra, keni shumë ministra, shumë zëvendës ministra, shumë këshilltar, gjithaj aparat shtetëror i cili është në urdhrat e juj, ju informoni në detaje, pastaj për një afat relativisht shkurt e diskutojmë prap, na i thojmë argumentet tona, ju pastaj në mënyrë të argumentueshme na tregoni çka keni ndërmarrë në lidhur me këtë rast. Faleminderit. Po, edhe njëherë, Zoti Kryeministër. Është nuk po i qesh në... Shpoj muhojnë kuptimin, po jënë me rëndësi, falemderit, që informat parë, me që ta shëndëgjova të më në temen, ju të regova që ka di unë. Prapë me këta nuk po insistoj që ju s'kiri drejt, asë nuk bëhet mirë që mi dhatë to. Vetëm për ju të regoj që për këtë temë që e ngërite, informatën që kam se është gjukata që nga ka këthin punë njerin. Pra, ta shtashojmë, ta shtashojmë, jo. Edhe ti trajtojmë këto. Falemderit. Falemderit, fjallën e ka Zotit Drejton Qaushi. Për shkak të kohës së shkurtër, do dalem vetëm të ky raport që sot na u shpërnda të gjithëve. Kryeministri tha se përbën pasqyrën më reale të realitetit. Megjithatë, unë nuk besoj se kur vetë bën një vlerësim për vetveten, kjo mund të trajtohet si mënyrë neutrale ose e drejtë e vlerësimit të gjendjes. Unë mendoj që ky dokument tregon në mënyrën më të thjeshtë se si qeveria trajton këtë çështje, por edhe cili është respekti i qeverisë për deputetët dhe për kuvendin. U përmend që nuk ka pas mundësi të përkthehen në anglisht grafikonet, mirë po, zoti kryeministër, ju keni pas kohë të mjaftueshme për të përgatitur për këtë interpelancë. Tjetra autori këtu thuhet është qeveria e Kosovës. Ka një zyre që përpilon një raport të tilla, apo është gjithë qeveria e Kosovës që mirret me këto materiale? Asnjë referencë tjetër. Dhe nëse e shihni në fund, nuk keni asnjë footnote, asnjë referencë të këtij dokumenti. Shishoni ju lutem faqen e fundit ose të parafundit. Domethënë këto janë dhëna nga këto institucione që pritet që ne t'i marrim si të mirëqenia dhe tregojnë realitetin për luftimin e korrupsionit. Po, zoti kryeministër, keni fjallë. Shqo drejton, faleminderit, po ka diçka, ky material, më shpore është për mbledhje, edhe po të regon nga buron. Pra nuk është një material studimor që jep dikuj i thu në zere një gjendje. Pra nuk po fshe, vetë titullit ti po të regon, takimet e nivellit lartë, paraqitjet e shtyne e institucionet që na dikuj du të me i besu ka pak, nëse jo krejt, e këtu janë dogana, policia, këshilli prokurar, këtu janë gjetrat e tyre,
kush I kam lidhe që tonë qëtë dokument, janë transkriptet e takimeve, edhe për me I paraqit këtu si duken sot, pa fusnota, pa kujgjo, veç që kanë dhonë ata, është kujdes, na kanë ndihmu edhe USAID, edhe Evropian, të sesioni Evropiani, ja këna I lypë ndihmen, edhe është zyra jame, edhe janë një 2-3 kolegë mitë, Selimi, edhe kënë këto, ka punu në këtë temë. Pse nuk ka bo këj material për me ardhë për këtë balafacim, kine parashysh. Unë, pra ta ju thash me kohë, nuk du mi u rajtë mas pari, nuk ka bo për këtë shanjë. Këj material, o bo, është me ju dhonë Evropianve për liberalizim vizave. Dhe Evropianët e din që është tu se kanë marrë pjesë në artem, një në konë pjesë e këti materiali. Na kanë dimu me e bo. O bo me ju paraqit gjendjen me fitu në kohë, po për respekt kësaj ngjarje ditë sotme edhe ju ku të qëlloni e ke nda këte. Nëse parlamentin na obligon me bona një raport tjetër ose nevojitet, atër nështë ka dhe në patë pyt një ditë Albini tha cila metod vlenë për këta, nështë ka metoda tjera mi vo këta. Po nuk është taj qëllim, pra ju lutem materiali ju thash në fillim është për mbledhje e gjeturave nga këto institucione veç e veç, dediku palës, palë kemi Evropën, dhe çështja është liberalizimi viza. Me ju tregu atyre që apëvojnë. Po kjo është e vërteta. Faleminderit, fjallën e ka zonja Bunjoku. Inderuar kryesus, inderuar kryeministër, të respektuar deputet, të respektuar qytetarë të Republikës Kosovës. Në shumë raporte vendore dhe ndërkombëtare, thuhet se shkalla e korrupsionit dhe e krimit të organizuar është në nivelin më të lartë. Kosova rangohet një ndër shtetet më të korruptuara nga organizata ndërkombëtare. Kosova është kurzuar për liberalizimin e vizave edhe në shkallën e luftimit të korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kosova ka krijuar aq shumë task forca kundër korrupsionit, por asgjë nuk po funksionon. Vetëm shpenzime financiare dhe kosto për këto task forca dhe pa asnjë rezultat. Nëse ne konstatojmë se ka korrupsion dhe krim të organizuar në mënyrë aq të përhapur, pse atëherë nuk kemi asnjë zyrtar të lartë duke e marrë dënimin e merituar? Pse zyrtarët më të lartë të shtetit, edhe kur janë akuzuar rënd për korrupsion, edhe nëse janë zvarritur me vjet në përgjykata, sërish rezultati ka qenë se ishin të pafajshëm. Ku mund t'i besohet kësaj qeverie në luftimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar, ku zyrtarë të lartë takohen me njerëz të cilët janë të zhytur në krim? Si mund t'i besohet kësaj qeverie për luftimin e korrupsionit, kur një ministër aktual është në aferën pronto, I vjen aktakuza dhe nuk largohet nga detyra? Pse të mos largohet nga detyra e të mos e pengon drejtësinë që të kryejnë punën dhe të mirët decisivisht me ministrat të cilët janë në aktakuzë? Korrupsioni vazhdon të mbetet në nivel të lartë në të shumë sektor, e sidomos edhe në sektorin e arsimit dhe shëndetësisë. Në sektorin e arsimit, për shembull, kemi pas përjashtimin nga HR, decisivisht me ndërhyrjen e kryeministrit në Ministrinë e Arsimit. Nuk mund të presim rezultate në asnjë sektor, në arsim, sidomos në shëndetësi, nëse nuk kemi sundim të ligjit dhe të rendit. Dhe ne menojmë që kjo qeveri ka mundësi që të ndikoj pozitivisht në zbutjen e korrupsionit. Dhe për të mbyllur këtë luftimin e korrupsionit nuk duhet të bëhet vetëm se na të vinë viza dhe të ecëm në për Evropë, sepse është I kundërligjshëm, I dëmshëm dhe me pasoja të mëdha për shoqërinë dhe shtetin. Korrupsioni duhet të luftohet dhe të dënohet kurdoherë gjithmonë dhe ndaj kujdo qoftë. Nuk duhet të ketë tolerancë ndaj korrupsionit e krimit të organizuar as për zyrtar të lartë të shtetit. Nëse Kroacia dhe Slovenia vënë para drejtësisë zyrtarët më të lartë të shtetit, atë mund të bëjmë edhe ne si shtet. Vetëm zyrtarët e lartë të shtetit nuk amnistohen. E shtojmë dëshmi para vetes dhe faktorin ndërkombëtar, se jemi shtet ligjor dhe I drejtë. Ju faleminderit. Faleminderit, sa po ta përkujtu historikisht, ne kemi pas sjellë ligj që kryesuesit e dikastereve duhet dënohen, duhet të japin llogari dhe përgjegjësi para ligjit për dikasterin e vet. Fatkeqësisht deputet
nuk e kanë votu as ministrat e atëhershëm se kanë pranu. Kështu që kjo është gjendja, nuk mujmë me ndryshu, derisa ta të bëjmë ligjin. Zoti Recep Selimi e ka fjalën. Zoti Aliti, do të mundohem që t'jemi shkurtër dhe ta përdor një farë simbolike për 9 muajt e qeverisjes së sotme. Muajin e parë do t'ja kishim fal dhe do të kisha fol për 8 muajt dhe për 8 muajt për këtë numër 8 do t'i kisha zgjedhur vetëm një ato çështje të cilat nuk kanë marrë përgjigje deri më sot, gjithsesi jo të vetmet. 4 të parat kanë me ato që e ka trashëguar kjo qeveri, 4 të dytat kanë me ato çfarë sot po vazhdojnë edhe gjatë mandatit të saj qeverie. Në një, vjedhja e dhomave të dëshmimeve, siç përmendi edhe kolegu Kurti, ka ndodhur ku janë vjedhur ari, drog e gjëra tjera dhe askush nuk është në burg. 2. Një ndër vrasjet e pasbuluar dhe me tash vrasja e Elvis Pistës, askush në burg. 3. Shitja dhe abuzimi me listat e veteranëve, askush në burg. Madje ky abuzim po vazhdon edhe në kohën ku po flasim. 4. Skandali i pasaportave, asnjë zyrtar para përgjegjësisë, madje ka pasur zyrtar që janë avancuar në detyra deri në majet e institucioneve shtetërore. 5. I humbëm 8200 hektar tokë dhe askush nuk dha përgjegjësi, madje as meha të cilit i përplas harta në fytyrë. 6. Nenad Rigallo ende është ministër. 7. Banditi Milan Radojčić ende në liri. 8. 53 milion humbën u tretën dhe askush nuk po merr përgjegjësi. Pra, i zgjodha këto 8 skandale për si numër simbolik për 8 muajt e qeverisjes së tanishme, e në ndërkohë korrupsioni po vazhdon. Zafiri ashtu, zoti Zafir Berisha, zhvija kemi minuta. Ka? Se bon pok ma tepër për shkak se... 15 sekonda e kizës. Okej. Problemi është që Mila i poska hongër kretë minutat, e kështu që nëse bon pok ma gjatë, për nërëshë me për 15 sekonda... Okej, faleminderit. Faleminderit shumë. Unë në fakt... Menoj se korrupsioni është smundja ma kancerogene që ka shoqëria jonë dhe demokracia e re, e cila është duke dëmtuar në palcë zhvillimin dhe perspektivën e këtij vendi. Po para se me folë për rastet, aferat e fundit, unë menoj se korrupsioni duhet shiquar dhe rishiquar në gjenezë, dhe gjeneza e këtij fenomeni shqetësues ose kësaj smundje kancerogene është që nga pas lufta, që pjesa dërmuese e aferave është bë nga ndërkombëtarët, me njerëz të cilët janë instaluar në për institucione dhe që kanë qenë pjesë e regjimeve të kalume, po për fatin e keq që prej e këtyre 2 kategorive kanë ra pastaj edhe klasa re politike ose gjeneratat e reja në për institucione. Sido që të jetë, unë po menoj se serioziteti duhet me qenë ma i madhë dhe natyrisht një numër i madhë ligjesh duhet të ndërhyjet në to për me ngritën përgjegjësinë e gjitha instancave ekzekutive. Në fakt, raportet që për fatin e keq edhe nga kuvendi, por edhe nga qytetarët mirret Kalimthi, raportet e auditorit përgjithshëm me vitet të tëra kanë konstatuar të gjetura për keqpërdorime të ndryshme që bëhet në të gjitha nisitet buxhetore. Por me këto është deshtër të merret organet e prokurorisë, të cilët me gjas janë në gjumë, edhe përkundër shumë debateve që zhvillohen për raporte të ndryshme, Prokuroria e Shtetit as spaku deri tash nuk ka treguar ndonjë seriozitet madh për me marrë masa dhe për me paralajmëruar gjithë ata që keqpërdorin paran publike se domthon vendin nuk e kanë institucione, po e kanë diku tjetër. Kulmi dhe e keqja më e madhe e këtij vendit i ka ndodhur me privatizimin. Domthon që unë po menoj se herët avon
akterët, ne pedim si ka lindën dhe kush e ka udhëheq fillim, po akterët që janë solidarizu me këtë formë të privatizimit të pronës shoqërore, të pasurisë shoqërore, unë po mendoj se e kanë dëmtuar shumë seriozisht perspektivën dhe të ardhmen e fëmijëve tonë dhe të shtetit Kosovës. Është momenti për me ndërhyj, shumë jem i shqetësuar edhe për faktin se në këtë legjislaturë jem pjesë e një komisioni për kontrollin e brendshëm financiar dhe ku raportojnë shumë njësi buxhetore. Dhe aq jemi i prekur nga ajo që deri tash të gjithë raportet që kanë ardhur ka shkelje të rënda dhe papërgjegjësi ekstreme të njerëzve përgjegjës, të cilët jo që nuk janë degraduar, por thjesht janë vazhduar në pozita të njëjta edhe me dekada. Unë po mendoj, zoti kryeministër, është momenti me ndërhyj seriozisht, e di që organet e ndjekjes edhe drejtësitë janë të pavarur, besoj se na dëgjojnë, por s'paku ndoshta është bë mjaft, është bë boll në këtë drejtim dhe t'i rikthehemi, sepse kemi obligim, siç e thash edhe më herët, edhe para perspektivës këtij vendi, po veçanërisht para gjeneratave të reja. Ne si gjenerat që jetojmë në këtë kohë, vërtet ndoshta në një sferë kemi bën punë të mëdha, por nuk mujmë me lënë vendin të degenerohet deri në këtë ekstrem, saqë pasojat me qenën shumë afatgjate dhe të paparashikume. Faleminderit. Faleminderit. Zonja Hikmete Bajrami ka fjalën. Faleminderit nën kryetar, i nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë, të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës. Me të vërtetë është një nga temat më të rëndësishme, është diçka që na shqetëson, që prek jetën e secilit qytetar të Republikës së Kosovës. Më një gjë pajtohemi të gjithë që për luftimin e korrupsionit duhet ketë konsenzus shoqëror. Duhet aktivizohemi që të gjithë që të luftojmë këtë keqe. Në momentin kur ne si përfaqësues politik fillojmë diskutimet se e keni bërë edhe ju, kjo nënkupton që ne po pajtohemi me politikat korruptive. Unë mendoj që ende në secilin subjekt politik, e në disa më shumë, dominoj njerëz të pakorruptuar. Ka ende një masë kritike të qytetarëve të Republikës së Kosovës, të cilët mund t'i kundërvihen kësaj dukurie kaq negative. I nderuar kryeministër, ju falenderoj që ishit shumë aktiv dhe morët mundit t'i përgjigjeni pothuaj secilit shqetësim të deputetëve të Republikës së Kosovës. Unë nuk do ju referohem raporteve, as atyre të vjetra dhe as atyre të reja, po ju pyes për çështje konkrete të cilat kanë ndodhur gjatë mandatit të juaj. 53 milion euro të ndanë për Bechtel Enken nuk ka asesi se si të interpretohen ndryshe për pos rasti me i rand i korrupsionit. Nuk ka asnjë dokument, asnjë dëshmi që deri me tani është tregu që ky nuk është diçka tjetër për pos pazar edhe për pos korrupsion. Për shkak se Bektelenka ka pas marrëveshje deri në janar të vitit 2018 ta përfundoj projektin dhe ata paraprakisht janë pajtu që me një kosto prej 14.7 milionëve ta përmbyllin kontratën. Justifikimi se në qoftë se nuk ju kishim dhënë 53 milion, i kishim humbur 200 milion në arbitrazh, është argument që nuk pin ujtë askusht, asnjë qytetar i Republikës së Kosovës. Si muni ju me prejudiku vendimet e arbitrazhës? Kosova sapo doli nga një rast fitimtar, rasti i Aksosit, sepse kur nuk ka argumente, nuk humb asnjë cent, as në arbitrazh dhe askund tjetër, po duhet me ditë me i përfaqësu interesat e vendit. Rasti tjetër, po i të njëjtës ministri, është udhëzimi administrativ 02 për 2018, i cili zgjat jetën e pafundësi homologimit. Monopoli që ka ekzistuar në Kosovë që 20 vite që askush nuk ka mund me heq për shkak të kontratës dhe dëmeve që kishin mund me u bë. Ai monopol përfundon në vitin 2019, ministri ju i ka nxjerrë udhëzim me zgjat jetën këtij monopoli. Merrni shiqojeni udhëzimin administrativ, i siguron jetë në pafundësi këtij udhëzimi, këtij monopoli. Kryeministër, keni falë borxhen e fillim të mandatit rreth 50 milion euro, e keni tërheq vendimin, delni tregoni pse keni tërheq, pse keni falë dhe pse keni tërheq vendimin. E keni 5 ministra në këtë akuzë,
E keni zhvendos stadiumin kombëtar të Kosovës prej Prishtinë dhe në Drenas për shkak të shpronësimeve, për shkak të interesave grupore dhe partijake. Vendimi i qeverisë për kundër disa kundërshtimeve të ministrave të kabinetit me ndërtu zonë ekonomike në Bajt Malishevës. I nderuar kryeministër, çka i vjen era kësaj post-korrupsion me i qu 50 hektar toka private me i shëndru në zonë ekonomike. Na e kemi një zonë ekonomike, ajo është në Drenas, ajo pjesë është shumë afër Malishevës dhe bizneset mujnë me u vendos në zonën e Drenasit, është edhe projekti për zgjerim të zonës. Tash doni me fillu edhe livadhet private me i shëndru në zona ekonomike dhe me hy me i shpronsu 50 hektar tokë, me cilin studim të fizibilitetit doli që duhet me pas zonë ekonomike pikërisht në Bajt e Malishevës. Tjetër, kryeministër, vendimet e qeverisë 500.000 një dit, 200.000 një dit, 300.000 një dit nga rezerva shtetërore pa kur far kriteri. E keni shpenzu rezervën shtetërore për 3 muajt e parë të vitit. Çka kemi tjetër? Punësim të familjarve, bile dhe në pozita te për kyqe, në pozita kyqe, mos respektim total i marrëveshjes për rekrutim që kemi me kompaninë konsulente që është ndihmë nga ambasada britaneze. Kthimin puni drejtorit e prokurimit, kryeministër na e di me kem pak përvojë, gjykata thot me kthyn pozitë ekuivalente, po nuk thot me bën drejtor të prokurimit. E keni hek njerin, sepse gjykata nuk supozon që prokurimin Ministria e Infrastrukturës e ka pas pozitë të zbrast për disa vite. Nuk ruhen pozitat e njerëzve që janë në akt akuza. Institucionet i rekrutojnë zyrtarët dhe mandej kur ta kthen gjykata e qet me një pozitë ekuivalente, po jo në pozitën identike. I nderuar kryeministër, nëse keni mundësi me u përgjigj në çështjet, në gjanat që kanë ndodhur në mandatin e juaj. Ju falemnderit. Falemnderit. Zoti kryeministër, keni fjalën. Falemnderit, zonja deputete, pa të dhe rastet deputetëve tjerë që çeken temat e këtyre 9 muajve ose 8 muajve edhe këto tash. Shiqoni në e para, nuk pënaj që na në Kosovë du të mu krenu me gjendjen në ndërligje dhe në korupcion, luftimin e korupcionit. Pra e vërtet që nuk është gjendja ajo që du të me qenë. Edhe këta nuk besoj që këtu spajtojmë. Pastaj, për disa tema, veç shiqoni. Pyetja për shembull, zonja deputete bëhet, a pajtoni ju që 14 milion ka qenë borxhi i Kosovës ndaj Bektelenkës, se ka thoni kolegi juj, e nëse po apo më tregoni atë në pasë dokument. 14 janë kohën një herë, ta di edhe une, fra, në qëfar kriterio vendosë 14, ka, shumë mirë, mirë që po më përgatit. Edhe nëse 14 milion pashka bo, atër pse keni kry në atë kohë, e me alo Kosovës një temë në tavolinë, e kur vjen kjo qeveria tjetër me pas mundësi me vjedhë si pasjosh, po ka mujt me krye, ka mujt me qenë punë hekt. Fatkeqësisht, mungesa vendimmarrjes atëherë ka rënduar këtë land, mos e krahasoni bakterin me aksosin, është gabim shumë i rëndë. Nuk ka kur gjot ngjashme. Bakteri ekziston që 10 vjet mos, operon globalisht, aksosi o kriju që atëherë rekomin tonë, ju e dini, për ata ka mujt me mujt Kosova në gjykat. Dërsa për këtë rastin tjetër e keni të pastër, të humbun. Jo vetëm kaq, rrezikojshim edhe investimin, 100 milion që projektin që e kem jetik me kry, edhe lajmet ndërkombëtare që është Kosova, s'përmbush obligimet ndaj operatorëve bazë kontratës. Nëse gjitha këto menoni që janë thjeshta, po, ju siguroj që s'ka vjedhë kush në i qendë në këtë temë, se nuk mund është me vjedhë dhe me dashtë. Jo me qëta. Nëse është për me vjedhë, këshyrë në tema tjera, po jetë që ty. Po mos me pas kry që ta, ju siguroj, e di që po flash. E dini dhe ju që është ashtu. Kush do që ka operu, e dini Lutfia, që ko minister, a mu i vjedhë me vekterin. Nuk vjedhë, kush i Kosovës me ta. As me konturin global, së mund është me shti cent gjep kush i Kosovës. Po, janë operatorët maj, marrin nën kontraktor
punojnë e paguajnë tatim në Kosovë, veç për si po vija dikush i Kosovës, e ka korrupsion çdo dyja moni se janë ashtu. Mos e shtilin këtë paket. Janë mungesë vendimarrjes, e ka sana tjera. E nështë gabim në kalkulima, s'ka po di si do një thuni, që shështarë gjëkimi, veç besoni nuk ka të bëjmë e vjede. Edhe besoni mos të kryshim tash, edhe ma keq ishim da. Edhe mujnë që ta kompani ka shmaja me ka që renomi, edhe ata kontrolat nuk i shkujnë dëmë vetin, asiheri, i shkujnë pastor, që kush do që si respekton, me ta ndahet ma keq. Në fakt, kanë mujtë edhe tash, me në nanu dhe i grimë ma shumë. Si mas tana kalkulime kanë thonë edhe vetë, kanë bo një farë kompromisit saktumë. Mu s'vje mirë që nda ato pare, se kem pas ku me ishti plot, po m'vje mirë, shpresoj, m'vje mirë, që nuk e kem boni da matë madhë. Që 14 që në dikurshëm, e që sot është 50, që se kem lonë mu po diçka tjetër. E kësha pas dëshirë me ditë në qëfar kriterë konë 14 që se më kishë një mu shumë. Kështu dhe unë s'pedija, stadioni. Stadioni masëpare hala së zhvendosë kërkon. Hala së ndërtu kërkon. Mos ndërtu kërkon stadionin gratë, është një kredi që do të me marë, but, është një vizibilitet, është një projekt, nuk është lokacioni i keq, edhe nuk o bo për hatët në kuj se nuk shpronsohen prona private për stadion. Janë publike, me gjatë e ju dini që janë në djatë. Jo, s'ka lide, edhe ato jem ka i rujmë, ja kemi japë, edhe ato që kanë qenë dedikume për sport, që to ja kemi japë sportit, ja kemi ofru disa klube sportive ato. Po problemi është shpesoj që e ndërtojmë në hera stadion, që është bukur projekti madhe, është mirë me ndërtu, kem nevoj për një stadion tjilë, edhe i shko mirë me ndërtu të zona ekonomike, shqyqoni, ministrit e linjes, për shemull një ministri, e shëndetësis, vjen të na, thotë, du të ndërtu një shpital. është praktikja, një ministria, trektis, vjen me i profesim, një kabinet qevejtare në gënë, jo shprej shqecimet për kostën, sa kushtona bëhet, se që është këtë normal edhe ajo, shqyqyrë që në shprej, nuk është bo definitiva ajo, është një drejtimi i marrën, me gjithë të të marrë një ditë ajo kostoja, e nështë të nëse kosta së është proporcionale me qëllimin e zonës, a me efektet ekonomike, normal që aty du të me vendu që ka me bo, pra ata që vendosin. Jam i sigur që edhe na, edhe kjo qeveri, du të me mshu, edhe pe i gabimeve të veta, edhe pe i lëshimeve ose gabimeve të ma hershme, edhe mundësisht aja që është ma e rëndësishmja, një qeveri e tjetër më shmjalon tavolinën plot me dome, me gabime. Shqyqeni, na i kem pagu t'i kundrët 5 milion për pasaporta që po folit. I kem pas bloku me non tjera. Për shka kësaj, kemi pas me shku në pakufi, në blokada, në Kosovo. Fot kishim i në arbitraj me Bektelenken, nuk e di ku i shkon llogaria këti veni. Edhe analizon e mirë tonë e qëna është qashtu asë është. I lus ata që kontraktojnë emër të venit vetë, në cilin do nivel, ku do qofshin, ta masin mirë kontraktimin. Kontrata o bo me një dinamik kohore, ka pas në ta fatë kohora i me hek pajiset pe i këcu, me i qunë Irana, në Turkija, dikun në Kaukaza, kundër tonë. Kanë hy me vetë dije këta tonë, kërë shtarë puna me fakurit dhe thonë e smujmë tash. Ja kanë e ma pak, e u dashta i me najtë me këtë pajiset e ti këtu, me desh me ta shkru një faktur tjetër, ta shkrujnë që ta. Ja të reshetin e për gjukata me ligjet versit që shda është. Faleminderit. Zonja Nagovci ka fjallin. Replik. Po se ke shtyp atë. Shtype, jo se ke shtyp. A po më falë. Faleminderit kryesues. Kryeministër nuk muj me i krahasu Bektelin edhe Aksosin se nuk i di detajet e se cilës kompani, por për vite me radhë LDK-ja derisa është fitu rasti, është akuzu që LDK-ja nuk ka pranu me aprovu kontratën e Aksosit në kuvend edhe një rrezikoj me i hum 300 milion euro. Edhe derisa është kry procesi, besoni që askush nuk e ka ditë se çfarë do të ndodhë, po ma vonë ka dalë zoti Ismaili në televizion edhe ka thonë që nuk ka qenë fajtor kuvendi. Po i krahasoj si rastet, asë njëherë nuk keni
as mundësi, as kapacitet, as kompetencë me ditë se çka ndodh në arbitrazh. Ajo çka ne besojmë se tha disa herë besoni se dëmi mund të jetë më i madh, ne ju besojmë fakteve. Për 14.7 milion në Ministrinë e Infrastrukturës ka shumë shkresa. Nuk ka asnjë shkresë dhe nuk ka asnjë nën, të cilin ministri Lekaj mundet me bazu 53 milionshin. Na e kem një interpelancë, po unë me të vërtet po konsideroj që kur flitet për korrupsion, kjo duhet jetë krye fjala e interpelancës së sotme, ndërkohë që kemi ftu interpelancë të posaçme për atë. Te stadiumi nuk e keni zhvendos, ju e keni marrë vendimin me zhvendos, ajo zhvendosja është, dhe më thonë ka një vendim të qeverisë që me u ndërtu atje dhe jo me u ndërtu ku ka qenë. Në anën tjetër thot që po ministrat e linjes ju bin propozime dhe ju i pranoni si të tilla. Ju jeni kryeministër dhe nuk mund të pranoni se cilin propozim, sepse ju mbartni përgjegjësinë kryesore. Besomni që ne, me përvojën që kemi pas me ish kryeministrin Mustafa, kemi dërgu propozime dhe ligje pa kosto buxhetore, po ato asnjëherë nuk na kanë kalu, sepse kanë kalu në për disa filtra, tek këshilltarët e tij, te zyra ligjore dhe mandej ke mund me i fut gjanat në rend ditës. Edhe kryeministër tjetra për më të rëndësishmet nuk më thatë se si ke puna që i falet njëherë 50 milion taksat e ujtë dhe ma vonë e tërhoqet vendimin. Bazun qka? Kush ju tha që ajo është jo ligjore? Ju falemderit. Falemderit, zoti kryeministër, e keni fjallën. Sa i përket Bektilenkës pas kem rast me fol, edhe do të flasim. Në fakt, sa i përket aksosit diçka, po na del që ajo që kem kujtu që e pështu në Kosovë në atëherë, po del që e kem marrë në qafë kur e kem analu. Jo, që po jadhe një vendim temin, do të shohim që a kem bo. Atër kem pas mi marrë 180 milion, e o menu që ajo është konzorciumi pak i çuditshëm, ka pas fjalë shumë, po kem pas mi marrë 180 milion për buxhetin tonë, edhe mi privatizu. Fatkesisht, tash për që asaj kohë që e kem pështu Kosovë, ndej sot, e kem kry punën me telekomin, se kem mohiq. Si do që tjetë, këtu e në rëthana që marrëdhënien me Bektilenkën, unë për veti, e konsideroj manësh, e konsideroj shumë ma serios, edhe i respektaj, si operator. Pa nëse ka operator që e meritojnë respektin, janë. Edhe menaj që e bëj edhe për të mirë e këti vene, jo veç temen. Se në fund futën që 8 muaj ka marrë si kom njofër fara, para me e ka punu e kryeministri për para, kryeministri tjetër me radhë. Urna? Besoj që po. E vërtet, kur është në shkru kështratat, dikush të ashtë pas kujdes që po banë. Nikosisht për ju thëmë që marrëdhënia me ta, edhe kjo nuk është bo pa dokumenta, pa fakte, pa letra, që është po konstatoni ju zonë e deputete, po që e praktika e ministrit juj, që e presedani, që shi ka konstatua i 14, që ato e në shku vështu bo një me një. E për një me për ju bëjnë një pytje, pëse bratër që keni kry që atë 14-qin? Po. E që atë 14-qin, që shë keni lanë ju atër? Që një dikur me i pagu, në ashta? Qëni me shumije që është kjo ndjenja me rujt parën e poplit, edhe edhim këtë ndjenjë, besoj, edhim, e ndjenjë, që të 50 që po thuni pëse i ki fale, i ki nalë, nuk i kom qu largë, i në konë të poplit, që të tujtë. Në fakt, adeni pëse e kem nalë, e kem nalë, s'kish pas nëvoj ishme ja falë, se e ishin hupa të krejtë, s'po figurojshin kur konë, se si kishin zjerë kur. Hiç kur si këshin kasue, s'di sa vjet ishin, fej atërë, edhe kështu që s'kish nevoj, si vendose, si jo, ato ishin të shlyme si borgje. Po, hade, për shumë tema që po ingrit një kolegë të RDK-sh, ju keni qeverish me venin minimum nga viti 99. Këshillë përkohshëm administrativ, me leje, në këshillë përkohshëm administrativ,
në qeverin në OKB, koalicionin Rogova Haradinaj, Thaçi Shejdeu, Mustafa Thaçi. Shka mujë që kjo gjenje marë, që kjo logjika e kontratave, pak kontributin shumë fuqishëm t'jujnë. Që këtë që e keni para vetës, që 8 mujë ka gjerë që tonë tavolin, bombat e kurdisne. Nuk po që i keni këtë kontributiove që të janë. Ju kësha lutë e reflektoni pak. Derit zonja Nagovci, ka fjallën. Faleminderit, kryesus. Zoti kryeministër, për hir të atyre që po na përcjellin, është mirë ndoshta të ritheksohet se kjo seancë ishte ftuar me 28 mars 2018, pra më shumë se 3 muaj keni hezituar dhe nuk është zhvilluar ky debat kaq i rëndësishëm për korrupsionin. Është edhe një çështje tjetër që duhet përmendur, pasi që ju referuat një citimi aty nga raporti i ekspertëve ndërkombëtar se kjo nuk paraqet qëndrimin e BE-s. Është mirë të përmendet për ata që nuk janë marrë me raporte, sepse kushdo, jo vetëm ekspertët, po edhe ata që kanë lexuar një raport me vëmendje e dinë se citime të tilla, se kjo nuk paraqet qëndrimin e BE-s, janë standarde që përmenden në secilin prej raporteve. Për më shumë, me qenë se përmendet edhe në ndotë sot një raport, dhe thatë se raporti është, dhe më thonë, për të dhëna deri në vitin 2017, në raportin që ju në ndotë sot, të gjitha shifrat dhe faktet, të gjitha tabelat ju referohen rezultateve dhe sukseseve deri në vitin 2017. Pra, kjo raport që ju shpërndatë sot nuk flet asgjë për kohën e qeverisjes suaj. Dhe që të kthehemi te qeverisja juaj, edhe pse kemi një pikë për PTK-n që do diskutohet me tutje, unë dëshiroj t'ju bëj një pyetje se sa persona janë punësuar me lizë deri tani nga ana juaj në PTK, madje edhe dje në një deklaratë publike ju tashmë veç përgatitet opinionin se një antar i AK-s do t'jetë sigurisht drejtar apo udhëheqës i PTK-s dhe ju citoj, ju thatë pse jo, ai është një djalë i gjallë ndërmes të tjerash. Po ashtu, zoti kryeministër, unë kam dëshirë të ritheksoj pyetjen që ju kam bërë në lidhje me shpronësimet në Shqipitull, sepse konsideroj dhe besoj që aty ka atherë të pasur korruptive. A keni respektuar ju vendimet e qeverive paraardhëse, të cilët kishin ndaluar ndërtimin në Shqipitull, apo po shpronësoni edhe ndërtimet që janë bërë pas marrjes së këtyre vendimeve. Me qenë se u falë për Nejat Krasniqin, unë vetëm dua të ritheksoj se në bazë të deklaratave të dhënave publike, Nejat Krasniqit i ishte vërtetuar, domethënë dënimi për keqpërdërim në të gjitha shkollat e gjykatës, përfshi edhe gjykatën kushtetuese. Dhe për më tepër, për informatin e juaj, ekzistonte edhe një vendim i cili i ndalonte Nejat Krasniqit të hynte në zyrat e prokurimit në Ministrinë e Infrastrukturës, aty ku tashmë ai është caktuar drejtar apo shef i kësaj zyre. Pra, ai është kthyer në një pozitë ku buxheti është rreth 300 milion euro. Shef i prokurimit në një zyrë që do të menaxhoj me këtë buxhet, është caktuar në qeverisjen tuaj një person i cili është i akuzuar për keqpërdorime. Për më shumë i dënuar, në fakt, jo vetëm i akuzuar. Për më shumë do të përmend këtu edhe emrimin e Niazi Thaçit, kushëririt të Hashim Thaçit, presidentit si drejtor i Kekut në qeverisjen tuaj, i cili po ashtu është i akuzuar nga Prokuria Speciale për 3 vepra penale në lidhje me keqpërdorimet me tender milionësh. Zoti kryeministër, është vërtet që ju nga shtatori jeni në këtë detyrë dhe deri atëherë pra kur erdhët në këtë detyrë ju keni folur për shtetin e kapur. Dhe unë përsëris pyetjen që ju bëri deputeti Kurti. A jeni ju, domethënë, a mendoni akoma, zoti kryeministër, sa autorët e kapjes së shtetit dje janë sot partnerët tuaj në qeverisje, dhe apo vazhdon edhe qeverisja në udhëheqjen tuaj bashkë me këta pjesëmarrës dhe madje me afera korruptive në mënyrë edhe më agresive se sa përpara. Faleminderit. Faleminderit. Zoti kryeministër, e keni fjalën. Punshimet në PTK, ka ndodhur disa punshime edhe në këtë kohë, janë dikon 40 janë punshuar në vepër, po para se më shkarku drejtori Mustafa. Do të thotë 65 tjerë, po ashtu janë marrë në vepër, po është një ushtrues detyre që ka qenë me zotin Mustafa që i ka marrë.
ty një dela fati dikun se kom pyet për këte, për të arsye tjera, edhe janë 3 punësu nga ushtrus detyre i ri drejtorit, i tashmi 3. Të gjithë janë në vefer edhe ju delën qeshore ose në korrekt. Pse kom pyet për këte? Për shkak se nga ndryshimet që kanë ndodhur në menaxhmentin e Telekomit, jemi të interesuar me pa çdo trend, çdo dinamik. Për Gentin, nuk dija e kundrejtoresha arsimit ju. E ki pas kolegë, menoj që nuk është djali pa gjallë. Nëse është na i shkerje që kom hoxhë djali gjallë, unë e kom kolegë, guxoj pa thonë që është. Po. Arsyeja pse, si qani, një dozë transparencës që po e aplikoj, nuk është se shkallë naivitetit veç, po shkallë dhe sinceritetit, aleanca vërtet ka qenë opozit një 12 vjetë. I ka mundësia në i kuj me apliku, me konkurru, nëse i plotëso kriteret, mu i mi thonë njerëzve rrini që atje. E dyta është, po si qotës, unë në Kosovë jetoj, mu i për ledine me u rajtë. Për këtë në gjatin, vërtet edhe njerë po e thamë, informatën që kam, mund tjetë ajo që po thunë jo, edhe që e tha zotit shfesha ma heret, informatën që kam une, është se nga ka këthy gjukata. Ta shohim që a qëndron, edhe qka është në pyetje, unë s'po foli ma shumë. Si qoni, nëse keni prit për i kësaj qeverije me dezinfektu Kosovën për i korupcionit e për i kapjes shtetit, i paske pas pritet matë maja se sa që i kom kapacitetet, edhe si njeri, edhe si... Por nëse po ashtu e vlerësoni se kapja shtetit po vazhdon një shoj, edhe është ma keq, edhe diska, menaj që nuk e keni drejt këta. Nuk është ashtu. Si qani, nuk është veç rezultati punës time. Unë menaj që është një vedije e shumë peneve që gjendja në vendin tonë duhet ndryshan. Pa nuk mujmë me shku në logikat gabume më atutje, se e shkatrum vendin, e shkatrum veten, e shkatrum mundësit e këti vendi, edhe për ju siguroj që edhe këto suksese nuk janë të mijet. To që po i nxjerrim na në evidenca, po janë vedijes gjithkuj. A është në arsim, a është shëtëtësia, ku do qovë, në transporta, në gjësora, nuk janë tramushëradinajt, po është një vedije që po vjen besoj. Për raportet, që qëni, une përbesh nuk po të ushty me raportet, se mendoj që u kalua e pjesë, po ja kjo është një raport i bëjesh. Ka emër mbi emër raporti, dhe nuk e ka qatë shprejhin. Ha? Faleminderit, jam fali. Faleminderit. I fundit është Naser Rugova. Nga LDK-ja i keni 1 minutë e 57 sekunda. Qa është ki qka? Falenderit zotin e kryetar, zotin kryeministër, kabinet qeveritar. Po flasim për një temë të serioze në radhë, por duhet ta shprehi protestën time si deputet për gjuhën jo parlamentare që ka fillu të bëhet kronike në tempullin më të lartë demokracisë të shteti. Dhe me këtë vetdije nuk shkohet askund, as nuk luftohet korrupsioni, as nuk emancipohet elita politike e cila ka shumë nevojë. Atëherë, ka munges të vullnetit politik, gjyqësor pasiv, jo profesional i korruptuar. Vetëm 6 muajt e fundit janë marrë vendime nga gjyqësori për njerëz që e kanë dëmtu shtetin 1.300 milion euro. Dhe Evropa e shef këtë, e din këtë, edhe nuk mundet me justifiku askush që nuk ka interferime politike. Zotni kryeministër, një dit, jo të largë, në këtë vend, këtë shtet, ka më ardhë një qeveri normale. Ju lutem të keni kujdes, edhe me emrime jo ligjore, detyrohet përfaqësuesja BE-s më ju dërgu letër për emrime jo profesionale në dikasteret caktuara qeveritare. Emranit të partive t'juaja, por gjeni njerëz me CV që i plotësojnë ato
kërkesat atyre kritereve që janë teknokrat mirëfill. Edhe unë nesër e kisha emru një të LDK-s, por e kisha emru një njeri që ka kompetencë profesionale të ushtërojët detyrë. Dhe krejt në fund, duhet të jemi jashtëzakonisht të kujdesshëm me ecjen tutje në rrugën e integrimeve evropiane. Kjo qasje, kjo logjik dhe mungesa konsensusit nacional frigoj që po na largon drejt rrugës tonë në antarësimin në BE. Faleminderit. Faleminderit. Zoti kryeministër e keni fjalën. Në shqyqoni në po jepën shifra 100 milion. Ndodhen ta mujë, ndodhen ta ato. Nështë edhe dikush ju beshon, po moni ashtu. Nëse mos jepni qështu paushal në umra. Këtë bugjeti janë është një 2 miliard. Nikoni, vëq pjës të këtë i qka. Qeverinë e ma hershme janë hubë 2 arbitrasha. 2 vendime në arbitrashe i ka hubë qeveria para meje. Edhe kem pagu paret për to. Qëtë qeveri pahiri të qysh, si dhe ke kuqi, pahiri e fitu më akshoshi. E tha pahiri, ju lutna, nëse vërtet e tashit e punësimet, kini drejt, po ka një ere, si me thonë, tonë njerës gjatë kanë shënu, kanë prit një perspektiv, një diçka dhe kuptohet që është një presion, një kërkes, një situatë e qëditshme. E du me bo kujdes gjdo kush, edhe na edhe gjithë tjerë. Po ju lutem në qasja e kësaj qeverie, nuk është një qasje mos respekti ndaj gjendjes vendit tonë, qoftë në financa, qoftë në budget, qoftë në ekonomi, nuk është ashtu. Nëse e shifni, mene për shamu minishin Hamza, shine saj përgjeshëm është, saj kujdeshëm është. Në doj kem rolet e ndame, a i Reqica, Skenderi, a i du të me marrë sa ma shumë i dhe qu kategorive sociale, po dikush du të me thonë sa kem. Po nuk është një situatë as jashtë kontrolit, as pa kalkulim ku po shkojmë, edhe shumë i që e veprimeve jënë bon bas një kalkulimi që shpo heqim. Edhe ka një kalkulim real në to. Tjetra une nuk e di që ka ndohë me mu njëtën temë, as politika, as private, po nuk rinë që atë qeveri pa marrë vendime. Pa hy me guxim vendime, nuk e lo me di që rrotullohet fërmësh, se një status quo në qëtë vend nuk po në vynë gjo. Jënë ka na ike në rinja, prej qëtuhit, dikush për i tutës se po ka bonë, a dini kush tutët mas foti, qaj që ka vijë dhe bura. Qaj s'gudzon me shku ati me qita s'po as jo, se konë dalaverë. Dikush me i marrë të vendimen, këtë vend, po jo, sa e ki mandatin. Këtë këtë mandati, ja përfundon në burg, ja të lafdojnë, ja të ngrini përvendora në diçka. Po vendi s'mujlojmë sa të shko. Mardhanja me Vektelenken ka pas me shku në kontaminim të skajshëm, e ndome shumë më të maja financiare, ekonomike për këtë vend. Pse se dikush o konë 14, se ka në drynin. Ka mujtë me janë në drynin. Qatë ditë me hamë, po e pagujmë, po të pagujmë filan ditën, e kalo qashtu. Këtë ka degradue, edhe une nuk jam që që keqë, se në rëthona tjera, une kësha mujtë me bo një task force, e me më pëse së kryjnë atë ko. Jo, niko, atim pëse s'pe bëj. Jo, atim pëse s'pe bëj. Se më një që ashtu, du të vishme nejtë të këqyrë për para. Ajo që jem të bosht, jem të qilë rrugën e që ti veni me jesë nga gjendja shotme. Jo, qysh mu përsejtë, s'ka se s'pëllo që asi mardhani shkukujnë tavolinë. Edhe nesër, që ne investimin në energji, që sa vjetë e kemi zgatë na, po bojmë energji, s'po bojmë, që 10 vjetë, po e bojmë, po investojmë. 122 euro, besoni, ma në menë që vjetëm, 122 euro e blenë Serbia, megavatin, prej energjisë djellore, 122 e ka. Na po dojmë me importu për tyne nesër, e po thojmë që na vje malijer, po sështë ashtu. Falenderit prej minutave të mija dhe Mikullov si t'jep fjole. S'ki ma minuta.
Falëndes, zoti kryesues. Zoti Ramosh, po drejtona me te, nëse më lejojnë, se po duhet pas ma tafërt e me qenë majnë tem. Para 90 viteve, apo më lejoni me folë, me leje, ku marë fjallën. Para 90 viteve, Ramosh, në një shuti do vargje, cilat thua se i ka shku për ty. Vendi dridhej, a i mbeti, se nuk trembe nga termeti. Thonë ushtrije, thonë uvra, por t'i zvdi që orë baba. Shumë herë prita me ra qeveria jote, Ramosh, po nuk ra. Deputetët sërbë, thamë po tërhiqem nga koalicioni PAN, thash ra Ramushi, po ti nuk ra. Ministrat e tu të borë mas shpinde, i të bunë 6 qytetarë turq me dhu në Turqi dhe Ramurë ftyrë pra krejt Evropas, dhe u thash ra Ramushi, po ti Ramush nuk ra. Do të them këtu se kur filozofi vjetër grek Seneca bëni vetvrasje, jera në letën jam të mirë se Neronit ku i shkrujti. Im zot, ta fali që e vrave në nëntande, ta fali që e dogje Roman, po nuk ta fali që më detyrove më të lavdu poezit e tua. Unë Ramosh, ta fali që e të hollove bugjetin e Kosovës, ta fali që e mbrove një batalion zëves ministra e këshilltare që ka dion, po nuk ta fali kur që ndrove qëndrimin ndaj demarkacionin me Malezi atë shpejt. Sa ishë në opozit, i gjujtë e hartat, hava dhe skicat dhe bërtit e fuqeshëm, ky kufi nuk bërë të votohet. Dhe posa u bërë e kryeministër, i ktheva të harta dhe me tetin vrullë bërtite, ky kufi do të votohet. Vetë vendosja nuk e votoj, e rujt e ftyrë në vesë jeton 2 ftyrë, por Kosova humbi 8.000 hektar tokë. Këto Ramosh s'me më të falë. Pra ndaj, si miku jëtë, jerani jëtë, për të pirën tonë dhe kam një propozim. Djeli fortore dhe thuju ty e 8-ve, ju me votën e juaj, ma dhatë posë e kryeministrit. Unë atë posë po akthej, se nuk po mundem të jem kryeministër. Nuk po mundem, nuk po di, nuk po du, nuk po mdonë. Jep dorëheqja Ramosh. Kjo është për të mirën e Kosovës, për të mirën tonë dhe personale, edhe për mirën e Faleminderit. Apo donë, zoti Haradina, zoti kryeministër, keni fjallën. Dashur në dem, ja i dashur në dem, nuk, ja me ty kom konsiderat që të dush. Para do dite, kem pas 3 opcionet letrës, që i qanë një qeveri tjetër, për me informu për marveshën, për kufi. Opcioni i parë është një letër standard, në të raste, që thot veç që vjanë. Parlamenti ynë, qatë marveshën tonën me t'jujen e ka ratifiku. Opcioni i dytë ka qenë, me thonë e ka ratifiku që ata, po i ka dhe do elemente tjera. Opcioni i treti letër ka qenë, thonë që parlamenti ynë ka marrë vendim lidhur me marveshën, bazhu në deklaratën e 2 presidentëve, edhe një raport që e parashek korrigjimin. Jo informojmë që jemi të gatshëm për korrigjim. Kjo letër i ka shkue qeverisë Malit Zi. Ta shti, me siguri publikohet në herë, po kjo letër i ka shkue. Deklarime të nëjkuj tjetër për këtë temë, qështë do që e thojnë, kanë drejt, mire kanë, se di vish për ju bëjnë një pytje, a mërziti me bu për i me mu korrigju kufini. A është nëjë problem, a ndohë nëjë që në keqe. Nëse eventualisht korrigjohet, qka bëhet? Po, urna? E shqyqyrë, pra. Ani. Këtu jemi. Po, ty jo, se ti pishot që se banë, po të na i kush po. Zoti Rugova, replik, po ta lo dhe ty me qenë se kini qenë debat. Falenderit, zotin nënkryetare. Zotë kryeministër, une kur kritikoj fenomene bartës institucioneve dhe jo individ, dhe jam jashtë zakonisht i kujdesshëm. Në këtë kuptim, sepse nuk po takot mjaftueshme, ju lutem, shiqëne sindromin e shpërndësimeve, e ka shkatru buxhetin e këtij shtetit. Krijonën një fond për fatkeqësi elementare, sepse i kanë godit
3 muajt e fundit 2-3 komune dhe ju ka shkaktuar shumë probleme agroprodhuesve. E kam këtu një proces verbal nga Drejtoria për Bujqësi e Komunës së Istogut, ku 17 agroprodhues i ka dëmtuar breshrit lashtat e tyre 139.000 euro. Shiqone agjencionin e pagesave në Ministritë Bujqësisë. Do të thotë, unë jam dakord që duhet bëhet një shpërndarje emergjente për rastet caktuara nga i pari qeverisë, por ju lutëm ato të shpërndohen në mënyrë racionale, në mënyrë proporcionale dhe me vend. Prandaj, kur e potencova 300 milion, që në thash vendimet të gjyqësorit, që po krijojnë percepcion të keq të opinioni, të mediat, të miqton ndërkombëtar dhe po futen në raporte zyrtare. Kjo po na degradon si vend, si shtet dhe si popull. Ju falemnderit. Falemnderit, diskutimet kanë përfunduar, realisht disa nga partitë politike kanë marrë pak më shumë minutazh për arsye se duhej më sqarun me zveti. Radha është kryeministri që ta thot fjalën e tij përfundimtare lidhur me debatin e sotëm në interpelancë. Zoti kryeministër, nëse keni dhe dëshironi të thoni diçka si fjalë përfundimtare, në rregull. Atëherë propozuesi ka të drejtë 5 minuta. Propozuesi i interpelancës, zonja Pacolli, e keni fjalën. Faleminderit. Kryeministër, këtë raportin e progresit, pra raportin për vendin cilin ta kanë dhënë, kanë shkruar se s'ka disclaimer, pra zyrtari është raporti. A ke kuptuar jo? Po të shkruan s'ka disclaimer, presje, pra zyrtari është raporti. Jo, ç'është po të shkruan? Ti s'po ndëgjon, nejse. Duhesh me ditë me bë dallimin mes raportit zyrtar që del prej institucionit dhe raportit cili punohet nga ekspertët e pavarur, të cilëve ju kërkohet nga ndonjë institucion cili do qoftë që të punohet raporti. Pra ka dallime. Dhe ne nuk kemi thënë se secili raport ka disclaimer, por disa kanë, dhe sidomos këta cilë punohen nga ekspertë të pavarur. Atëherë, ju fillimisht e mohuat se nuk ka raport, mirë po gjatë debatit e pranuat disa herë se ka raport, pra publikisht duhet i kërkoni falje qytetarëve dhe deputetëve cilët i gënyet më herët për raportin. Ju thatë se deputetët nuk janë të përgatitur dhe nuk po e përcjellin dinamikën e qeverisë, duhet jetë e kundërta. Kryeministër, duhet ju ta përcjellni dinamikën e kuvendit, jo ne të qeverisë. Pasi gjatë gjithë debatit u shprehet i gatshëm që të luftoni korrupsionin, atëherë unë po e ritiksoj edhe një herë se është mirë që ju t'i ftoni të gjithë deputetët të këtij kuvendi dhe sidomos ju të jeni të gatshëm që rezoluta e cila kalon në këtë kuvend ta respektoni. Pra, i bëni thirrje deputetëve sepse kjo rezolut ka për detyrë dhe ka për qëllim që të luftoj korrupsionin dhe krimin e organizuar. Pra, rezoluta e cila del nga ky debat, pra ka 8 pikë dhe unë i ftoj deputetët që pasi t'i kenë dëgjuar pika që do t'i lexoj do të mund të ofrojnë komentet e tyre dhe pas t'i mund t'i harmonizojmë dhe të shkojmë në votim. Këto rekomandime dalin nga interpelanca e cila është thirrur 3 muaj më parë me 28 mars, mirë po fatkeqësisht kryeministrit ju ka ndeshur dikon 3 muaj që të përgatitet për këtë interpelancë. Pika e parë që del nga ky debat është që qeveria e Republikës së Kosovës të shkartkojnë nga detyrat të gjithë zyrtarët e lartë të cilët kanë aktakuza për keqpërdorim ose korrupsion nga pozicioni të cilin e mbajnë. Ministria e Zhvillimit Ekonomik duhet të dorëzoj brenda 15 ditëve pune raportet detajuar kuvendit të Kosovës mbi dosjen penale të çdo antari të bordeve të ndërmarrjeve publike, qendrore dhe rajonale dhe kryeshefave ekzekutiv. Kjo përfshir edhe raste që kanë vetëm aktakuzë apo në të kaluarën kanë pasur. Kuvendi i Republikës së Kosovës kërkon nga auditori i përgjithshëm të hartojë në përputhje me legjislacionin në fuqi raportin mbi rregullsim, performancën dhe financat e organit shqyrtues
të prokurimit. Këtë raport ja dorëzoi kuvendit jo më larg se 90 ditë nga hyrja në fuqi i kësaj rezolute. Ministria e Punëve të Brendshme të dërgoi raport kuvendit të Kosovës me gjendjen dhe rastet me aktakuzë të mëhershme dhe të tashme. Pra, Drejtorisë për hetimin e krimeve ekonomike, Departamentit Special Antikorrupsion në Policinë e Republikës së Kosovës dhe Divizionit kundër krimit të organizuar. 5. Komisionet parlamentare të mbikëqyrin punën e institucioneve të pavarura të zgjedhura nga Kuvendi i Republikës së Kosovës duhet të themelojnë grupet e punës brenda komisioneve për të përgatitur raportin me të dhënat mbi rastet dhe aktakuzat e anëtarëve të bordeve dhe drejtuesve të këtyre institucioneve. Këto raporte të paraqiten në seancë brenda 30 ditëve si dhe t'i dorëzohen Qeverisë së Republikës së Kosovës. 6. Ministria e Drejtësisë në koordinim me Komisionin për Legjislacion të filloj përgatitjen jo më vonë se 7 ditë punë nga hyrja në fuqi e kësaj rezolute për nisme legjislative për vlerësimin e prokurorëve dhe gjyqtarëve me tekst të veçantë vettingun. 7. Qeveria e Republikës së Kosovës në fazën e rishqyrtimit buxhetor të vitit 2018 të ofrojë mbështetjen financiare për sistemin e drejtësisë për këto pika: krijimin e departamenteve të veçanta brenda prokurorisë dhe gjykatave në përbërje të ekipeve të veçanta prokurorësh, hetuesish dhe gjykatësh të profilizuar që do të merren vetëm me lëndët e korrupsionit, shtimin e numrit të stafit mbështetës i profilizuar në këtë drejtim. 8. Komisioni për Legjislacion në bashkëpunim me Këshillin Gjyqësor të Kosovës urgjentisht duhet të informojnë kuvendin për rastet e parashkrimit në lëndët e korrupsionit, dënimet e ulta, ato me kusht, përfshirë këtu edhe analizën për rrethanat lehtësuese në aktgjykime si dhe të dalë me rekomandime për adresimin e këtyre rasteve. Prandaj unë ftoj deputetët që të votojnë këto pika dhe kryeministrin që të bën thirrje që të votohen. Faleminderit. Faleminderit, ne nuk kemi kvorum të mjaftueshëm për të votuar, por para se ta shkojmë në pauzë, kemi 45 deputet në salë. Zonja Pacolli, du të ju them që rezolutat duhet të ndryshojnë praktikën për rezolutat, duhet me pas tekstin edhe deputet, edhe me fillu me diskutu për s'dyt veç për rezolutat. Nëse nuk e keni harmonizu, përpiquni me i harmonizu me grupet parlamentare, në qoftë se doni me i nxjerrë në votim dhe në qoftë se doni me u mbështet. Në qoftë se si harmonizoni, unë se di ajo votojnë. Në rregull, unë s'kam kur gjë. Atëherë lëm të interpelancën e dytë, vazhdimin me interpelancat në ora 4, tash po marrim pauzë 4.